Mbi raportet e shumicës dhe pakicës së këshillit për regulorën mandatet dhe imunitetin me objekt konstatimin e papajtueshmërisë në ushtrimin e mandatit të deputetes Solda Gjaçka. Projekt vendim për disa ndryshime në vendimin e kuvendit numër 94/2017 për miratimin e strukturës organizative, organikës dhe klasifikimit të pagave të personelit të komisionerve publik i ndryshuar. Projekt vendim për disa shtesa ndryshime në vendimin e kuvendit numër 92/2017 për miratimin e strukturës organizative, organikës dhe klasifikimit të pagave të personelit kolegjit posaçëm të apelimit i ndryshuar. Projekt vendim për disa ndryshime në vendimin e kuvendit numër 93/2017 për miratimin e strukturës organizative, organikës dhe klasifikimit të pagave të personelit të komisionit pavarur të kualifikimit i ndryshuar. Projekt vendim për disa ndryshime në vendimin e kuvendit numër 98/2014 për miratimin e strukturës organikës dhe kategorizimit të pozicioneve të punës së komisionerit për mbikëqyrjen e shërbimit civil i ndryshuar. Projekt vendim për emrimin e zonjës Mimoza Kaçi, antare e bordit të autoritetit të mbikëqyrjes financiare në funksionin e drejtorit përgjithshëm ekzekutiv. Projekt vendim për zgjedhjen e një antari të komisionit të konkurrencës. Miratimi projekt vendimit për ngritjen e komisionit posaçëm të kuvendit për të koordinuar dhe mbikëqyrur të gjitha veprimet institucionale për të luftuar dezinformimin dhe format e tjera ndërhyrjes së huaj në proceset demokratike të vendit. Diskutime për çështje jashtë rendit ditë. Doj me miratimin e proces verbalit seancës plenare datë 4 prill 2024. Ka ndonjë vërejtje? Po. Po, zoti Mediu. Zonja kryetare, unë edhe njëherë dua të vlerësoj iniciativën për ngritjen e komisionit për dezinformimin, por do t'i kërkoja kolegëve deputet që ta shikojnë në një mas më të gjerë se sa thjesht dezinformimi, pavarësisht se si është shprehur se dezinformimi është një nga elementet e ndërhyrjeve keqdarëse, që do të ishte më e udhës që të flitej për një komision për ndërhyrjet keqdarëse në sistemin demokratik apo edhe në kërcimin e sigurisë të vendit tonë. Dhe po ashtu do ta vlerësoja një pjesëmarrje të drejtë nga të gjithë përfaqësitë parlamentare në Kuvendin e Shqipërisë, edhe një marrëdhënie të ngushtë me aktorët, sidomos për sa i përket dezinformimit, që janë aktorët e medias. Kështu që nëse mund të ketë mundësi për ta vlerësuar, për t'i dhënë një kuptim më të plotë dhe më të gjerë, do të ishte një gjë besoj jashtëzakonisht pozitive. E them këtë nisur dhe nga praktika të vendeve tjera. Do nuk është thjesht vetëm rezoluta e Komisionit Evropian, por mendoj që praktika e vendeve tjera ka ecur në një gamë më të gjerë dhe më gjithëpërfshirëse të ndërhyrjeve keqdarëse në vendet e tyre nga aktorët të cilët janë, do të thënë, stimulojnë apo veprojnë drejt për drejt në luftën kundër demokracive dhe sigurisë së vendeve anëtare të NATO-s dhe të Bashkimit Evropian. Zoti Çuçi, po. Faleminderit, zonja kryetare. Në fakt, komisioni ka marrë emrin thjesht Komisionit për dezinformimin nga media dhe nga komentet që janë bërë, sepse që në titull edhe pastaj padyshim edhe në gjithë shtjellimin që kemi bërë kërkesës, është shumë e qartë që objekti është i gjerë. Dhe madje për ta cituar edhe titullin, është për të koordinuar dhe mbikëqyrur të gjitha veprimet institucionale për të luftuar dezinformimin dhe format e tjera të ndërhyrjes së huaj në proceset demokratike të vendit. Kështu që e përmbledh të gjithën dhe pa diskutim, po të lexohet me kujdes edhe kërkesa që kemi bërë. Në qen kërkesë kemi kërkuar që të kemi bashkëpunim me gjithë partnerët tanë perëndimor. Kështu që besoj se kjo është e zauruar edhe e përmban plot qoftë në titull, qoftë edhe në kërkesë. Faleminderit. Vazdojmë me miratimin e procesverbalit. Jo, do mbarojmë një çik me procesverbalin, njoftimet dhe pastaj kalojmë tek. Dhe mendova se kishim vërejtje për procesverbalin, nuk ka vërejtje miratohet. Ju njoftoj se në kuvend gjatë kësaj jave janë depozituar një nga Këshilli i Ministrave, dy nisma deputetësh, një kërkesë për interpelancë, një kërkesë për pyetje. Titullin e çështjeve i gjeni të depozituara në sistemin këtu në sallë, ndërsa materialet në sistemin i parlament dhe në faqen e kuvendit.
Njoftoj se grupi parlamentari Partisë Demokratike në mbledhjen e tyre të datës 3 prill 2024 kanë vendosur revokimin e të gjitha vendimeve për masat disiplinore të marra nga grupi gjatë kësaj legjislature. Njoftoj se deputeti Alban Xhelili do të bëhet antar i grupit për të rinjt. Fillojmë po zonja Tabaku. Vetëm ju lutem përmbajuni procedurës që mos të... Po, zonja kryetare, dhe unë kam të njëjtën çështje në lidhje me projekt vendimin për ngritjen e komisionit posaçëm. Pas vendimit të konferencës kryetareve, unë kam nisur një shkresë ministrit jashtëm dhe kam qenë duke pritur përgjigje në lidhje me memorandumin e nënshkruar me Shtetet e Bashkuara të Amerikës për sa i përket kësaj çështje. Un kam pritur në fakt që dy kryetarët e grupeve, zoti Çuçi dhe zoti Bardhi, tuleshin dhe të diskutonin. Kjo është një çështje shumë e rëndësishme, e cila nuk duhet politizuar, e cila nuk duhet bërë pjesë e retorikës së përditshme dhe të luftës së përditshme politike ku shpesh përfshihet parlamenti, dhe kisha pritur që këtu, në këtë komision, palët të uleshin duke pasur parasysh edhe çështjen sensitive të dezinformimit. Disa shoqata dhe organizata shoqërisë civile, disa organizata të lirisë së medias, kanë ngritur shqetësime për sa i përket fushës së veprimit të këtij komisioni. Unë besoj që ky parlament ka pasur boll komisione qesharake të njanshme, të cilat nuk kanë prodhuar asgjë. Kështu që besoj që është e udhës që për këtë komision palët të diskutojnë bashkë se kush është mënyra më e mirë, pa cënuar njëkohësisht dhe atë vijën e hollë që prek lirinë e medias dhe për të mos ta përdorur këtë komision edhe për betejën politike të ditës. Çështja që prek ky, ashtu siç thash edhe në konferencën e kryetarëve, çështja që prek ky komision i posaçëm është shumë e rëndësishme edhe për kolegët e opozitës. Për këtë arsye gjykoj që ky projekt vendim duhet të rishikuar nga kolegë që kanë eksperiencë, duhen parë njëkohësisht edhe vendimi i Parlamentit Europian, balanca që është ruajtur atje në përfaqësim, për të pasur sigurinë maksimale që ky komision, i cili e ka veprimtarinë e tij deri ditën e zgjedhjeve, se pikërisht fillon sot dhe përfundon mbas një viti afati i tij, do të jetë ekskluzivisht për ndërhyrjet e huaja për të menaxhuar sulmet, por njëkohësisht dhe ndërhyrjet në proceset të tjera demokratike të vendit. Për këtë arsye, kërkoj që vendimi të konsultohet me dy grupet parlamentare për një përfaqësim të drejtë, po për të ruajtur edhe shqetësimet që kanë ngritur edhe kryetaria e Komisionit Medias në konferencën e kryetarëve, por edhe organizata e shoqërisë civile për sa i përket lirisë së medias. Faleminderit. Zoti Bardhi. Faleminderit zonja kryetare. Sot ne kemi në rendite detyrimin që ka kuvendi për të zbatuar një vendim të gjykatës kushtetuese. Në një praktik jo normale parlamentare, jashtë asaj që u vendos në Komisionin Rregullores dhe Mandateve, ne deputetë opozitës nuk kemi ende raportin e shumicës në Këshillin e Rregullores dhe Mandatit. Pra nuk kemi njohur akoma, ndryshe nga praktika disa vjeçare e kuvendit ku Këshilli Rregullores merr një vendim, ju nuk guxuat atë ditë merrni një vendim, lata fat deri të mërkurën për paraqitjen e raportit. Sot kemi nisur seancën plenare dhe ne nuk dimë akoma kush është qëndrimi juaj, kush është raporti juaj dhe se çfarë do të votojnë deputetët e majorancës dhe të opozitës. Prandaj zonja kryetare, do duhet ndërprisni seancën, të na vini në dispozicion raporti që ne të kemi mundësi të njihemi me qëndrimin tuaj, nuk mund të fshiheni gjatë, sepse do votoni pas disa orësh, që kështu ju lutem, zbatoni rregulloren e kuvendit dhe na vini në dispozicion raportin e shumicës. Caktuat një afat të mërkurën, afatin e keni tej kaluar, sistemi është vetëm raporti jon, besoj detyrimin për të zbatuar vendimin e gjykatës kushtetuese e kemi të përbashkët, nuk e ka vetëm opozita, sa është gjykata kushtetuese e Republikës Shqipërisë. Prandaj ju lutem, qofse nuk e keni gati raportin, ndërprisni seancën dhe na vini në dispozicion raportin. Nuk mundin seanca pa pas ne raporti dhe qëndrimin tuaj mbi një çështje të kësaj rëndësie. Kjo ishte çështja parë. Çështja dytë, tek njoftimet zonja kryetare, do duhet kishit njoftuar kuvendin e Shqipërisë që ne kemi paraqitur edhe një kërkesë për mocion me debat lidhur me çështjen apo problematikën
e trafikimit apo prodhimit të lëndëve narkotike, duke marë shkas edhe nga rasti i fundit i dyshuar i përfshirjes vllajt kryeministit një grup të strukturuar kriminal të laboratorit të drogës në Xhibrag. Besoj se edhe për këtë do duhet kishit njoftuar sipas rregullores seancën plenare. Faleminderit. Atëherë raporti është hedhur në sistem, e keni edhe në sistemin që keni përpara këtu. Edhe megjithse siç thotë rregulloria duhen 2 javë për dorëzimin e raportit, ne është respektuar dhe është hedhur në sistem. Po. Zoti Alibeaj, Zoti Çuçi, fal, Zoti Çuçi. Faleminderit kryetare, atë pa diskutim që raportin ne kemi përfunduar edhe nuk dyshoj që është në sistem. Në lidhje me zbatimin e apo jo të vendimit gjykatës kushtetuese, unë besoj që kjo është e zauruar, ashtu siç tham edhe në mbledhjen e byros, ne e kemi zbatuar vendimin e gjykatës kushtetuese që në momentin e parë ku kemi thënë që shfuqizohen të dy vendimet që janë marrë nga parlamenti në lidhje me papajtueshmërinë apo miratimin e raporteve në lidhje me papajtueshmërinë e deputetes Horta Gjashka. Kjo është e para. E dyta, nuk është e vërtet që ne nuk dolëm në një konkluzion në mbledhjen e byros. Aty e kemi bërë qartë që pas diskutimeve që bëm, ne do ta çojmë çështjen apo vendimarrjen në kuvend, sepse kështu na detyron kushtetuta për të marrë një vendim për dërgimin e çështjes në gjykatën kushtetuese sipas procedurës që ka rrjedhur deri tani, e cila, ashtu siç tham edhe në mbledhjen e byros, është gjithsesi e komplikuar, duke anashkaluar detyrime që kanë të gjitha institucionet drejt për drejt nga kushtetuta. Kështu që sot është e qartë, sot do votojmë një projekt vendim për të dërguar çështjen në gjykatë kushtetuese sipas kërkesës apo sipas procedurës së rrjedhur nga vendimi i gjykatës kushtetuese. Kështu që besoj janë të qarta dhe besoj se edhe me raportin tashmë që e panë që është në sistem do njëhen edhe do kenë kohë të njëhen, ndërkohë deputetët pa diskutim që e kanë dispozicion, deputetët shumicës kanë edhe kanale tjera për ta pasur në dispozicion edhe do njëhen me raportin edhe ja njohën me raportin në masën për të gjykuar, për të votuar pastaj projekt vendimin që ka paraqitur apo që do të paraqisi në seancë për votim në kuvendi i Shqipërisë. Kështu që besoj se kjo çështje është e zauruar dhe le t'ia lëm pikës kur të vi ralla. Faleminderit. Zoti Alibeaj. Faleminderit zonja kryetare. Dy kërkesa kisha për procedurë. Pari u bë disa ta herë që kam kërkuar nga ana juaj që të njoftonin që nga ana e Partisë Demokratike është depozituar projekt ligji për ndryshimin në kodin zgjedhor. Unë e di, ju keni rënë dakord tani që të mos përmerrni asgjë lidhur me ndryshimin e kodit zgjedhor, as me vendimet e gjykatës kushtetuese, për cilat ka një përgjegjësi të madhe këtu, lidhur me zonjën Gjashka, po vendimet e gjykatës kushtetuese janë dhe ato për përcaktimin e votës së diasporës, ashtu edhe për përcaktimin e sistemit. Listave të hapura, Shqipëria një zonë e me radhë. Gjithsesi, juve zonjë keni detyrimin ta njoftoni. Ta njoftoni depozitimin e këtij projekt ligji, ka qenë në 15 nëntor, dhe ta fusni madje edhe në procedurë parlamentare. Nuk e keni bërë as pak deri më tani. E para kjo, dhe e dyta, e sa shof, keni vendosur ta konsideroni këtë parlament si pronë private tuajën. Kjo va pak më parë që thatë, anuloni juve vendimet e grupit parlamentar të Partisë Demokratike për largime apo për afrime? Thonjë, a mund të kemi një informacion nga ana juaj të për cilat akte bëhet fjalë? Cilat keni anulluar ju? Me çfarë propozimi ju ka ardhur? Cili është dokumentacioni? Sepse s'mund të përdorni juve atë karrige për të përcaktuar se cilat janë qëndrimet politike që një grup apo një tjetër mban. Minimumi do duhet ta bësh transparente. Për cilët deputet apo jo keni vendosur që t'i fusni apo jo
në grupin parlamentar të Partisë Demokratike, po ju bëj me dije zonj, që ende se keni ndarë përfundimisht këtë historinë, se si bëhet përfaqësimi dhe nga kush kryesohet grupi parlamentar i Partisë Demokratike. Po jeni këtë. Është minimumi i transparencës. Dhe është detyrim jo vetëm ndaj parlamentit, po është dhe detyrim ndaj publikut. Sepse në qovë se bëhet fjalë për largime nga grupi parlamentar të ndërmarë në sistematike nga Partia Demokratike, ka edhe një qëndrim politik ndaj tyre, tu që ju nuk mund të merrni për sipër, të kuroni edhe qëndrimet politike të Partisë Demokratike, do t'ishte e tepërt nga na juaj. Ndaj keni detyrimin, ta bëni publike, se çfarë aktesh, çfarë vendimesh keni anuluar juve sot. Faleminderit, po presim përgjigje për këtë. Ju lutem atëre, përsa kërkuat është njoftuar parlamenti për dorëzimin e projekt ligjit tuaj, dhe i keni edhe në draft program dhe në draft kalendar. Dorsa pyetja tjetër, un kam detyrimin sipas rregullores të bëj njoftimet që vijnë nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike dhe pikërisht atë bëra njoftimin për katës që ju e Zonja Açka, vetëm ju lutem përmbajuni nenit 49 të rregullores për procedurë, nëse keni fjalën për procedurë. Mos bëjmë komente në emër të procedurës. Faleminderit zonja kryetare që ma kujtuat mua të paktën, ëh. Kujtuat tek unë për të kujtuar nenet. Jo, është një gjë që ka të bëjë me procedurën. Për komisionin e posaçëm, s'po e lexoj se është shumë i gjatë i kamufluar. Shqetësimi që kam dhitur, që kam ngritur edhe në konferencën e kryetarit ka lidhje me nxitimin me cilën e sillni këtë komision dhe nuk ka lidhje fare me objektin, sepse në fakt ka një diferencë prej 4 vitesh nga shqetësimi europian me shqetësimin e këtij parlamenti, kështu që nuk është fare justifikuar. Ndaj e bazuar nga CV-ja e dyshim që ka maturanca juaj, unë e shikoj një komision shumë hipokrit dhe nuk do t'jap asë një produkt. I produkti vetëm që mund t'jap është të kërcënoj median e lirë në Shqipëri në një vit shumë të rëndësishëm zgjedhor. Dhe ndodh pikërisht kur në të gdhirë vjen një raport i Freedom House ku e rendit Shqipërinë në nota shumë të ulta. Këto janë komente, zonja Açka, do ju lutem prapë t'ju përmend nenin për komisionin, është për komisionin parlamentar që më toni të ngrini, kështu që mos zgjatemi me komente. Pa raport, i pashoqëruar me raport, ku është dezinformimi, në cilat media dhe në çfarë niveli. As keni sjell shqetësimin organizatave përgjegjëse, të gazetarëve, dhe të gjithë aktorëve që janë të shqetësuar për çështjen e dezinformimit. Dhe keni akoma një ligj për shpifjen, cilin se keni fshirë nga databezi i Kuvendit të Shqipërisë, dhe keni përvojën e dy komisioneve parlamentare të dështuara në mënyrë të tupshme në këtë parlament, ai i reformës territoriale dhe ai i reformës zgjedhore. Tyja janë dështuar enkas që të shkoni në një produkt minor që do t'jetë në dëm të opozitës dhe në dëm të zgjedhjeve të ardhshme. Të tjera do t'i them kur të vi rralla. Faleminderit. Zoti Vasili. Kryetare, nuk arrit do të kuptoj përse raportimi i Këshillit Kombëtar të Integrimit nuk shoqërohet me debat dhe me diskutime, sepse nga njoftimi që shikoj, kjo pikë nuk ka diskutime. Është e pa imagjinueshme që Këshilli Kombëtar i Integrimit, i cili me ligj dit bashkëpunimi me forcave politike, me institucioneve shtetërore, shoqërisë civile etj. Dhe monitoron, pra ka funksione të mëdha, e përgatit një raport, ky që kërkon më shumë nga të gjithë debat dhe diskutim, përfshirë të gjithë forcave politike, për një proces goxha etik për vendin, po goxha pjesë edhe e debatit politik, po dhe propagandës politike nga në qeverisë, i mohohet mundësia e debatit. Përse du të mos bëjmë debat në këtë pikë, në këtë proces kyç, argumentet cilit i përdorin vazhdimisht në për diskutime në për pika tjera, por kalohet pa debate. Pile, shumë kolegë, kur i pyes, thot do përdorim, e drejt, thonë përdorim pikat e tjera për të folur, ndërkohë që mundësia është këtu. Do të thotë privohet debati për këtë. Paraqitet një komision, një raport që është raport një vjetor.
Pra, është një raport i çfarë ka ndodhur në një vit pune me një procesin themelor të Shqipërisë, i cili nuk debatohet. Ne debatojmë për çdo lloj raporti që paraqitet këtu për raporte vjetore që paraqitet. A imagjinojmë dot ne që themi shqiptarëve që ne mbledhim Këshillin Kombëtar, ka një tavolinë atje, mund të flasin në atë tavolinë edhe shoqëria civile dhe aktorë të tjerë, kurse 140 deputetë në kuvend, me këtë rol të veçantë që ka kuvendi i Shqipërisë në procesin e integrimit evropian, përcaktuar dhe me një ligj të veçantë, ditën që paraqitet instrumenti i kuvendit Këshillit Kombëtar, do paraqitet raport, në atë ditë nuk debatojmë. Ka mesazhi është ky. Dëgjoj shpeshherë që thonë, po kshu është rënë dakord. Po ç'dakord si ka këtu? Kjo është një raport ku secili deputet, nëse ka dëshirë të shprehet, ka mundësinë dhe detyrën për ta thënë. E nuk ka asnjë pikë të rregullores, e cila ka vetëm një 103.2, ku flet për Këshillin Kombëtar, nuk ka asnjë moment që ndalon apo privon debatin. Kush nuk ka dëshirë mund të mos flasë. Por nuk ka dhe një mundësi njëri të marrë vendim për deputetet, për të hequr mundësinë për të folur për çështjen kryesore të këtij vendi. Kështu që unë kërkoj që kjo të anullohet ky vendim dhe kush ka dëshirë nga kolegët të regjistrohet të flasë, unë sigurisht dua të flas për këtë. Ju bëjmë dije se në bazë të ligjit për rolin e parlamentit, neni 7 bëhet vetëm raportimi nga kryetari dhe zëvendës kryetari i këshillit. Zoti Spaha, jo, ligji pa tjetër është mbi regulorën. Ligji është mbi regulorën, është mbi regulorën ligji. Po pa tjetër, pa tjetër. Po pa tjetër që. Zoti Spaha, ju lutem, po, përmbajuni procedurën, mos më detyroni të ndërpres fjallën. Zoti Spaha, fjalla për ju. Po. Zonja kryetare, unë mendoj që në lidhje me këtë çështje Zoti Vasili ka drejtë. Është çështja më e rëndësishme dhe të kaloj pa debat nuk duket serioze. Edhe nëse ligji e ka ashtu sikur se cituat dhe unë se vën dyshim, ndoshta duhet ndryshuar ligji. Kur na ndryshojmë ligjin, atëherë do respektojmë ndryshimin e ligjit. Çështja e dytë që desha të shtroj është në lidhje me përkatësinë e deputetëve në grupet parlamentare. Ka ardhur koha të japim fund profkave. Tre vjet. Si tuam, kjo nuk është çështje procedurës. Tre vjet, lutem zoti Spaha. Jo, është çështje procedure. Jo, nuk është ka. Sepse nuk duhet gënjejmë. E tham, e bëm njoftimin tash i mos rikthehemi. Është një çështje që keni rënë ditën. Dakor, pra. Pozicionimi i deputetëve nuk përcaktohet në përjashtimet e enveriste Lulzim Bashës apo pëlqimet e zotit Enkelet Alibej. Përcaktohen mbi bazën e ligjit. Nuk ka debat për këtë çështje. Ju lutem, zonja Zhupa, ju heq fjalën, nuk ka debat. Zonja Zhupa, përmbajuni rregullores. Jo, zoti Alibejaj, nuk do bëjmë më debat. U folët një herë për procedurë, s'do bëjmë, ja ndërpreva fjalën. Po, dhe juve do ja ndërpres fjalën. Po, zonja Zhupa. Faleminderit, kryetare. Sqarimet. Ju lutem, ja u dhash sqarimet. Ne unë këtu bëj njoftimin që vjen nga grupi parlamentar, kjo është detyra ime dhe e morët njoftimin. Tani jo, nuk do bëjmë sqarime këtu, sqaroni ku të doni në parti, po të doni për këtë çështje. Zonja kryetare, faleminderit. Unë kam dy çështje. E para, duke u nisur që nga java e kaluar, grupi parlamentar i Partisë Demokratike kishte kërkuar një interpelancë me kryeministrin. Kryeministri zgjodhi që ta konsideronte si një çështje personale çështjen e drogës, ndoshta ashtu e kanë fakt personale, kështu që e mirë kuptojmë, dhe nuk pranoi të bënte një interpelancë. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike ka depozituar një mocion me debat dhe bëhet fjalë për çështjet. Edhe kjo është përsëritje se tani zoti Gazbardhi. Kam dy sugjerime, nuk e kam mbaruar. Bëhet fjalë për një çështje të interesit publik, siç është prodhimi, trafikimi, lëndët narkotike. Bëhet fjalë për marrëdhënien e policisë së shtetit me organet e SPAK-ut. Bëhet fjalë për seriozitetin. E kuptova, po s'ka lidhje me procedurën. Po, lutem. Jo, s'ka lidhje me procedurën, zoti Bardhi dhe i fundit. Zoti Bardhi. Zonja kryetare.
Zonja kryetare, më së pari nuk është as pak etike dhe jo në përputhje me rregullore, ti ndërpritet fjala kolegëve ku janë duke folur për procedurë. Që kështu ju lutem, sigurisht kur dilet jashtë procedurë mund të rriqet vëmendja pasi ka mbaruar minutazhi, po ju nuk e dini se çfarë do thon kolegët që ai ishte fjalën pa mbaruar fjala. Po fliste për mocionin që folët edhe ju, domethënë. Po do dilte diku besoj. E para kjo, e dyta nuk ka asnjë dakordsi që të mos ketë diskutim në çështjen që lidhen me raportin e Këshillit të. Edhe këtë e sqaruam që është pikë. Ta mbaroj pak un lutem. A mund ta mbaroj pak lutem? Nuk ka asnjë dakordsi mes grupeve parlamentare që të mos ketë diskutim sa i takon raportit të Këshillit Europian Këshillit Kombëtar të Integrimit. Ligji që ju citoni, se ju dhe citoni, po ndërkohë nuk vetëm e lexoni ndërkohë dhe nuk kuptoni çfarë citohet, flet për kush prezanton raportin. Dhe raportin e prezanton kryetari dhe zëvendës kryetari i Këshillit Kombëtar të Integrimit. Ndërkohë që për çdo çështje të rendit ditës sipas rregullores ka diskutim. Dhe ky parlament nuk e ka herë të parë procedurën e raportimit të kryetarit dhe zëvendës kryetarit Këshillit Kombëtar të Integrimit. Është i disati vit që ky Këshill raporton në seancë plenare dhe gjithmonë ka patur debat. Unë nuk e di për çfarë do duhet flas Kuvendi i Shqipërisë nëse ne nuk flasim për procesin e integrimit. Ju më doni ne të flasim ku diun për Federatën Ruse. Por ne nuk duan flasim për Federatën Ruse, ne duan flasim për procesin e integrimit, roli që ka Kuvendi për çuar përpara procesin e integrimit dhe besoj që kontributi i secilit koleg deputet në këtë pikë të rendit ditës është i domosdoshëm. Çfarë nuk ka shkuar mirë, ku mund të ndihmoj Kuvendi dhe deputetët e Kuvendit të Shqipërisë? Çfarë kemi ne në raport me detyrat që ka Këshilli i Ministrave sa i takon procesit të integrimit? Pra janë çështje thelpsore që do duhet i nështrohen debatit publik. Jemi njohur dje nga stafi i Kuvendit që kështu është vendosur, nuk do ketë diskutime. Ndërkohë që një vendim i tillë e para është arbitrar, e dyta është në kundërshtim me ligjin që ju cituat, se ne mund mos bijem dakord me raportin që ka përgatit kryetari dhe zëvendës kryetari i Këshillit. Ne anëtarët e tjerë Këshillit do duam mbajmë fjalën tonë për të dhënë sugjerime apo vlerësime. Sepse e kemi këtë të drejtë. Dhe nuk ka patur asnjë dakordsi nga asnjë përfaqësues i opozitës që të mos ketë diskutim për procesin e integrimit. Por çfarë do flasim ne? Për marrëveshjen e transportit ndër shtetas. Jo, ne duhet flasim për integrimin. Është interesi kombëtar i Shqipërisë të flasim për këtë temë dhe do duhet të jetë në fokus punës së secilit deputet. Unë nuk e kuptoj pse nuk doni ju flisni për integrimin. E kuptoj që e keni ngec procesin në këto 10 vjet, po ky nuk është përgjegjësia jonë. Ne do duhet flasim si deputet, si përfaqësues të qytetarëve. Zoti Goguf. Zonja kryetare të nderuar. Duro, të lutem. Koleg. Le të vazhdojmë seancën ashtu siç ka nisur në udhën e rregullores dhe të ligjit dhe mos të bëjmë asnjë përpjekje për ta nxjerr atë jashtë saj. Më vjen mirë që të gjithë juve doni të diskutoni dhe keni të drejtën tuaj, sepse ja u jep dhe rregulloria për integrimin evropian, për procesin e rëndësishëm të integrimit evropian, por ai nen i rregullores dhe ajo veprimtari parlamentare ndodh kur shqyrtohet raporti i qeverisë për integrimin evropian. E ka shumë të qartë rregulloria e Kuvendit, e ka shumë të qartë dhe ligji për rolin e parlamentit. Dhe pasi ai raport paraqitet në Kuvend dhe pasi shqyrtohet nga Komisioni i Përhershëm i Integrimit Evropian, je në seancë ku ne së bashku debatojmë dhe mua më vjen mirë që ju doni më në fund pas zjarrit dhe flakadanve të diskutojmë integrimin evropian. Pa tjetër do të bëjmë. Sot do diskutojmë
në zbatim të ligjit dhe të rregullores, veprimtarinë e Këshillit të Integrimit Evropian, që drejton si kryetare zonja Tabaku, e cila unë e kam falenderuar, e kam mbështetur së bashku me kolegët e shumicës, që mes zjarrit dhe flakadanve përpiqej të mbante në shina Këshillin e Integrimit për treguar që është më i rëndësishëm se sa agendat politike, personale, farefisnore, familjare e të tjera, por për qytetarët shqiptar Integrimi Evropian është më i rëndësishëm. Kështu që juve duhet që të vinit në Këshill atëherë dhe sot ta dëgjoni në fakt se jam i sigurt që dhe zonja Tabaku do t'i shprehi në raportin e vet vështirësitë që ka pasur Këshilli në veprimtarinë e vet. Zonja kryetare, vazhdojmë të zbatojmë ligjin dhe rregulloren, sepse anashkalimet e tyre nuk na çojnë në asnjë vend tjetër, vetëm në rrugica pa krye. Faleminderit. Faleminderit. Po zonja Tabaku. Zonja kryetare, nuk isha ndërmend fare të flisja, po në fakt këto diversionet e ulta as nuk na ndihmojnë për dal nga situata ku jemi. Po të lutem tash dilte. Po tani më ndihmo çështja. Po lejo që të përfundoj tani. Së pari, në çdo rast Këshilli Kombëtar i Integrimit që ka prezantuar një raport këtu në seancë ka qenë me listë diskutuesish. Nuk ka fare rëndësi se për çfarë flasin kolegët. Unë dhe zoti Gogu, unë dhe zëvendës kryetari i majorancës prezantojmë raportin. Kolegët ngrenë shqetësime të ndryshme që kanë procesin e integrimit. Është e vetmja platformë që drejtohet nga opozita në kuvend që ka një hapësirë për gjithë aktorët. Unë nuk besoj që qeveria ka ndonjë ankesë që këtu të diskutojnë për procesin e integrimit. Mirë zëvendës kryenegociatorja nuk vjen një herë këtu ta ngrej këtë çështje. As ministri i jashtëm se kam dëgjuar të vit flasë një herë këtu për këtë çështje. Qeveria nuk ka folur. Atëherë lëreni opozitën sepse është e vetmja hapësirë. Konsensus, miratimi i ligjit për rolin e kuvendit në procesin e integrimit. Dhe ky ligj është miratuar nga të gjithë kolegët. Në një situatë shumë të vështirë të debatit në Partinë Demokratike, e gjithë opozita në blok e ka miratuar këtë ligj. Thjesht për të dhënë mesazhin dhe shembullin që ne mund të na ndajnë shumë gjëra, po kjo çështje dhe ky proces ne na bashkon. Kështu që mendoj që është e udhës që kolegët që kanë dëshirë të flasin të regjistrohen për të folur. Pastaj qeveria thotë që kam arritje shumë të mëdha në këtë proces, le t'i shpjegoj dhe çfarë arritje ka, nuk ka ndonjë gjë të keqe edhe për majorancën na shpjegoj arritjet që gjykon që ka. Faleminderit. Tani ju jeni prezente me ligjin që referuat, thotë që prezantimi i raportit bëhet vetëm prezantimi i raportit. Nuk ka ndryshuar ajo pjesë. Si prezantimin e raportit. Atëherë zonja Zhuba, përfundoni ju lutem. Me nder qofsh, po përfundoni. Faleminderit kryetare që ju kthye durimit. Për sa i përket pikës parë, propozimi im në lidhje me mocionin me debat, sepse ju thjesht na dëgjoni dhe nuk theni përgjigje. Propozimi im është që të votojmë dhe ta fusim në pikën e parë të rendit ditës për ta diskutuar sot. Nëse majoranca kërkon kohë për javën tjetër sa ti përgatisi tezat, guzhina e ndrifugës, ne mund ta diskutojmë edhe javën tjetër. Por ky kuvend, për kur paraqitet një mocion me debat nga grupi parlamentar më i madh i opozitës, do duhet që të mbajë një qëndrim, aq më tepër që bëhet fjalë për gjëra shumë sensitive që lidhen me sigurinë kombëtare, që lidhen me rëndësinë që kanë edhe për procesin e integrimit, sepse është një nga dëmkat e mëdha që ka Shqipëria si një vend tranzit i drogës. Dhe ky duhet na shqetësojë gjithve, pavarësisht nëse përmendet emri Ramës apo jo. Të dyti, ka të bëjë me komisionin për dezinformimin, ose ndryshe komisioni i persekutimit dhe survejimit të medjave. Ky komision fakt nuk mund të kaloj në mënyrë të njëanshme kështu që një problem perëndimor të zgjidhet me metoda antiperëndimore dhe enveriste. Kështu që në qoftë se ju e keni qëllimin e mirë, hajdeni dhe ta diskutoni dhe ta bëni bashkarisht me opozitën, me grupet e interesit, me shoqatat e medjave dhe me vetë mediat. Ju nuk mundet ta bëni në mënyrë
të njëanshme, duke na hedhur hisyve për një problem global me zgjidhje që nuk i jep asnjë vend tjetër i botës, siç i jepni ju në mënyrë unilaterale, vetëm nga majoranca, me një komision që ka kompetenca dyshimta. Se ju keni një komision medias që mund t'i shtoni kompetenca për të hetuar dhe për të marrë me këtë, dhe ngrini një komision ad hoc, një vjeçar, deri në zgjedhje, a thua ti se ky problem i duhet vetëm një vit për t'u zgjidhur. Fakt janë halle tjera, janë halle të tuaja për të kontrolluar. Ja, pra duhet ta ndërpres fjalën. Atëherë kërkesa neni 98 i rregullores, kërkesa për zhvillimin e një mocioni paraqitet te kryetari i kuvendit, i cili brenda 3 ditëve mbledh konferencën e kryetarëve për të vendosur për datën e zhvillimit të mocionit në seancë plenare. Pra, duhet mblidhet konferenca e kryetarëve, e cila vendos për mocion. Jo, të lutem. Zoti Vasili, po mos përsërisim prapë një të njëjtën gjë. Ju jeni O zonja kryetare, mos na redakto sa pa e marr fjalën. Jo, thjesht, thjesht një paralajmë. Po tani, ka retorik nga unë tjetër, ti e shumë permisive, shumë mirë kuptuse. Mbat një din metër, një standart, se dhe kjo të nderon në punë. Thjesht ju kujtova, nuk ju paragjykova. Po një, besoj, jemi mirë të arsimuar të kuptojmë. Po ju kujtoj sërish kemë para, po qëndoj prapë rregullores. E para, me që flitet në emër të rregullores, dhe flitet çdo lloj çmendurie në emër të rregullores, ligji nuk normon se si trajtohet raporti për katës në sallën e parlamentit. Ligji përcakton kush e bën raportin dhe frekuencën e tij që është vjetore. Salla e parlamentit për çdo diskutim që për çdo dokument që vjen këtu, aq më shumë raport komisioni vjetor dhe për çdo lloj raporti komisioni vjetor ka maksimumin në rast se do të ketë ndonjë dakordsi që të përcaktonte një kohë të caktuar, po themi, që mund të ishte me një limit. Por të drejtën për diskutuar, ligji as e thot, dhe unë juftoj ju, pa dhe gjithë kolegëve që marrin fjalën, mos spekuloni me përcaktime ligjore të paqëna. Adaptimi i rolit që bëni sikur citoni një ligj që s'ka lidhje fare me rregullore dhe e quani problemin e zauruar, nuk e zgjidh problemin. Vetëm rëndon pozitën. Dhe shqiptarëve u mbetet në mend që flasin dhe diskutojnë deputetët për çdo raport komisioni vjetor, të çdo lloj institucioni për krye çështje integrimi ka vendosur të mos diskutojë majoranca. E drejta për debat për këtë çështje, për të bërë diskutimet, është 100% e garantuar rregullore dhe nuk ka asnjë pikë të rregullores, citoheni nëse e keni, apo një pikë të ligjit i cili thot raporti nuk debatohet apo nuk diskutohet në seancë plenare. Nuk ka një pikë të vetme. Prandaj, jemi në fund tyre, thoni shqip, s'kemi vullnet të flasim për integrimin, se s'kemi çfarë të flasim. Kjo është më 10 herë më ndershme dhe dimi keni këtë pozicion që keni, sesa shpikni gjëra të paqëndrueshme në rregullore që citoni dot asnjë pikë dashi presje. Ju them prap, ka vetëm një pikë rregullore. 103 pika fragment ai paragrafi 2 për Këshillin Kombëtar të Integrimit, ku nuk ka asnjë vend që të përcaktojë që nuk bëhet diskutim apo nuk ka debat. Prandaj jepini fund dhe jepuni mundësinë deputetëve ata që kanë dëshirë të diskutojnë e debatojnë për këtë çështje. Një herë përsëris, që rregullorja flet vetëm kur raportohet mbi veprimtarinë të Këshillit të Ministrave që ka debat. Zoti Dogjani. Faleminderit, zonja kryetare. Unë kam për procedurë dhe konkretisht e kam me ju. Kam vënë re, jo vetëm sot, po gjithmonë sa herë flasin deputetët e opozitës, ju ndërhyni me të pa drejtë, pa e ditë se çfarë do të thonë, duke i ndaluar fjalën dhe duke paragjykuar se çfarë thotë. Paktën të standard ta përdorni edhe me deputetët e majorancës. Në fakt, ju jeni kryetare e kuvendit edhe për ne, edhe për majorancën. Dhe për kundrazi, du t'ishim më garant për ne se ne jemi në opozit, fjallën kemi, edhe në qovë se do të kishim, po themi, te kalim të procedurës, nuk do të ndërhynit vetëm tek opozita, të ndërhynit edhe të majoranca. Majoranca e merë fjallën sa herë do, let jashtë procedurës, ndërsa ne sa e marim fjallën, ju me njëherë në paragjikoni dhe në ndërprisni. Ju lutem shumë, përdorni një standard, jeni kryetare e kuvendit, dhe mos në paragjikoni sa herë flasim ne me njëherë të ndalon fjallën. Faleminderit. Faleminderit për kritikën.
Vazhdojmë me rendin e ditës. Raport vjetor i Këshillit Kombëtar të Integrimit Evropian për vitin 2023. Paraqet raportin kryetari i Këshillit Kombëtar të Integrimit Evropian dhe nën kryetari i këtij këshilli, fjalën e ka zonja Jorida Tabaku. Nderuar koleg, së pari më vjen keq që për këtë çështje që i bashkon gjitha palët, ne e nisëm me debat ditën sot. Sot duhet kishim dhënë një mesazh që ky proces nuk është proces i qeverisë. Ky proces nuk ka pronar. Ky proces është një proces ku duhet përfshihen të gjitha palët dhe opozita në të drejtën e saj për të dhënë mendime, sugjerime, qofshin dhe ato të gabuara apo të mira, për hapësirën që ajo ka në parlament për të folur për këtë çështje. Të dyti, vitin e shkuar, Parlamenti i Shqipërisë miratoi me 119 vota ligjin për procesin e integrimit. Unë i kam falënderuar të gjithë kolegët e opozitës, të cilët në një situatë të vështirë janë bërë bashkë për të votuar ligjin, duke gjykuar se rritet roli i kuvendit për të përfshirë kolegët dhe jo për të përjashtuar në diskutime. Procesi integrimit, ashtu siç është prezantuar deri më sot nga qeveria, ka ngelur në kuadrin e diskutimeve të prezantimeve PowerPoint. Këtu nuk flasim për cilësi reformash, këtu nuk flasim për ligje të cilat duhet të ndryshojnë jetën e qytetarëve, po këtu flasim se sa zëvendës ministra e sa zyrtar shkojnë në Bruksel e sa prezantime PowerPoint bëhet. Parlamenti ka të paktën 3 vite që nuk bën një diskutim të plot se kush janë nevojat, se çfarë duhet bërë në këtë proces dhe cilat janë hapat që do ndërmerret. Ashtu sikurse edhe në konferencën e kryetarëve, kur u diskutua roadmap-i i institucioneve të pavarura, që është puna kryesore e kuvendit, unë si përfaqësuese e opozitës isha atje, si përfaqësuese e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, për të thënë pikërisht qëndrimin që ka Partia Demokratike dhe grupi parlamentar për këtë çështje. Të dyti, duke besuar dhe duke gjykuar që çdo ligj që kalon në këtë parlament ka patjetër një komponent i cili lidhet me parafrimin e legjislacionit, me ndryshimin e standardeve, me ndryshimin e normave, që në vetvete duhet patjetër të përbëj këtë revolucionin ose shtet ndërtimin që ka prej procesi integrimit në thelb të saj dhe në qendër të saj. Peshherë parlamenti dhe roli i parlamentit, megjithëse duhet ishte ndryshe, është anashkaluar. Mua më vjen keq që gjatë vitit kaluar ne kemi pasur votime të njëanshme të ligjeve të cilat nuk e kanë rritur rolin e parlamentit, por thjesht e kanë cunguar, e kanë zvogluar atë dhe kanë zvogluar dhe hapësirën e opozitës në parlament. Miratimi i ligjit të komisioneve hetimore në mënyrë të njëanshme, ndryshimi i rregullores së parlamentit në mënyrë të njëanshme. Të gjitha këto kanë qenë detyrime kohë më parë, ndryshimi rregullores, kush ka kon këtë proces e di në vitin 2009, në vitin 2011, se sa e rëndësishme ishte bashkëdakordësia, sepse bashkëdakordësia është themeli kryesor në procesin e integrimit. Dhe këtë bashkëdakordësi, fatkeqësisht, parlamenti nuk e gjeti vitin e shkuar për ligjet të cilat duhej patjetër të ishin diskutuar në mënyrë në mënyrë të përbashkët nga të dy palët politike. Së treti, procesi integrimit tashmë ndodhet në një fazë tjetër. Ndodhet në fazën ku pas përfundimit procesit të screening, një proces komplet teknik, ne duhet kalojmë tashmë në një ndryshim cilësor i cili duhet vi pa tjetër nga ky parlament. Dhe kur i referohem ndryshimit cilësor, këtu bëj fjalë për një sër elementësh të cilët unë dua t'i prek. Së pari, roli i parlamentit duhet jetë kyç në disa nga elementët dhe kriteret kryesore në procesin e integrimit, duke filluar me luftën ndaj korrupsionit, luftën ndaj pastrimit parave, luftën ndaj krimit organizuar, çështje të cilat lidhen me pronat, me të drejtat e minoriteteve dhe me çështje të zgjedhjeve. Ndërkohë që flasim, institucionet e pavarura kanë prezantuar raportet e tyre dhe nesër kemi një kohësisht dhe një mbledhje të Këshillit Kombëtar të Integrimit për sa i përket tyre institucioneve në grupin e parë të kapitujve që janë element të cilët lidhen me klasterin e parë, me të drejtat themelore, të cilat duhet kishin filluar diskutimin me kohë.
Un kam përshëndetur në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike edhe procesin e ri që ka nisur njëkohësisht, procesin e integrimit gradual, ku duke qënë se një datë nuk po vjen për procesin e negociatave, duke qënë se sot nuk kemi një diskutim konkret se si mund të ndryshoj jeta e qytetarve, që këtë proces të mos të mbajnë politik, po të kemi qytetarët në qëndër, atëherë duhet pa tjetër të ndërmeren reforma që kanë në qëndër qytetarët. Dhe ky ka qenë dështimi i parë i qeverisjes dhe i politikës duke na përfshirë ne të gjithëve bashkë. Ne e kemi mbajtur procesin e integrimit, një proces politik, një proces burokratik, një proces zyrtarësh dhe nuk e kemi bërë këtë një proces të qytetarëve. Kjo vjen sigurisht me cilësinë e legjislacionit që miratohet këtu në parlament, kjo vjen sigurisht me gjithë përfshirjen, për cilin Këshilli Kombëtar i Integrimit vitin e kaluar i ka hapur dyert shoqërisë civile për ta bërë procesin e integrimit me të gjithë grupet e interesit, me partnerët, me dhomat e tregtisë, po njëkohësisht edhe me shoqërinë civile, sepse sot në Shqipëri, ashtu siç thotë raporti Freedom House, nuk ka asnjë hapësirë për shoqërinë civile, po flas për atë të pavarurën, për të dhënë mendime dhe për të kontribuar në këtë proces. Ligjvënia, ndërkohë që ne flasim për procesin e integrimit, ndërkohë që ne flasim për të plotësuar dhe për të miratuar disa ligje, njëkohësisht edhe komisioni zhvillon legjislacion, vendet anëtare, Parlamenti Evropian miraton legjislacion, sepse ky proces nuk është një proces i ngrirë. Shqipëria nuk avancon, Shqipëria ndodhet në të njëjtin pozicion, por nga ana tjetër legjislacioni i Bashkimit Evropian avancon, nga ana tjetër përparon legjislacioni dhe ne nuk e kemi luksin që në këtë proces të miratojmë ligje të cilat janë bjendesh me frymën, me gërmën e legjislacionit Bashkimit Evropian, po njëkohësisht dhe me praktikat më të mira. Ligji investimeve strategjike i shtyrë, ligji i zonave të mbrojtura, ligje të cilat lidhen me konsultimin publik, ligji i cyber security që u diskutua pak javë më parë këtu në parlament, të gjitha ligje të cilat nuk janë as në frymën, as në gërmën e legjislacionit të Bashkimit Evropian. To janë probleme të cilat i kam ngritur në shumë platforma, i kam diskutuar në shumë forume, por që nuk kanë gjetur asnjëherë zgjidhje, sepse procesi i integrimit në vetvete kërkon vullnetin politik. Kërkon vullnetin politik për të ndryshuar gjërat, për të mos menduar për politikën e ditës dhe për të avancuar përpara sigurisht në fusha të cilat me të vërtet përbëjnë një ndryshim thelbësor. Duke qenë se ndodhemi në një situatë dhe në një moment ku me të vërtet duhet filloj një ndryshim për qytetarët. Me të vërtet duhet kishtë rënë një këmban alarmi për qytetarët që largohen këmbësh më shumë se në çdo vend tjetër, dhe për ta bërë procesin e integrimit një shtytje, një nxitje për ta ndryshuar vendin, unë besoj, pavarësisht problemeve që ka se cili ka i politikës këtu, opozita ka qenë gati për çdo reformë dhe për çdo ligj që shkonte në këtë drejtim. Dhe ky diskutim këtu nuk ka ndodhur. E di që është shumë të kërkosh tashmë një vit para zgjedhjeve që të shkojmë në atë drejtim. Është shumë që tashmë të kërkojmë që të ngrejmë mekanizma të cilat e bëjnë procesin ligjvënës më transparent, të cilët e bëjnë luftën ndaj korrupsionit më gjithëpërfshirëse, të cilën e bëjnë betejën për pastrimin e parave më transparente. Sot, ndoshta jemi vonë për diskutuar për këto mekanizma që duhet ishin diskutuar 3 vite më parë, por nuk jemi asnjëherë vonë për ta marrë këtë proces dhe për ta çuar aty ku i takon diskutimit me qytetarët. Bashkë me zëvendës kryetaren e Komisionit të Çështjeve Europiane, zonjën Gjonaj, dhe me ambasadorët e Bashkimit Evropian në dy vitet e fundit, kemi nisur një dialog me studentët, me qytetarët, për të përpjekur për ta bërë procesin e integrimit më të prekshëm. Da e dini kush është pyetja kryesore që na është bërë në këto forume? Kush është mënyra më e mirë për t'u larguar nga Shqipëria? Dhe është e trisht, është shqetësuese që sot pyetja e vetme që vjen nga studentët është si mund të largohemi nga Shqipëria? Sepse ne kemi dështuar qartësisht që me ligjet e miratuara këtu, me reformat e miratuara, ta bëjmë këtë proces procesin që e ndryshon Shqipërinë. Po e kemi përdorur procesin e integrimit, e kemi përdorur fjalën integrim për retorikën e ditës, e ndërkohë kemi shkuar gjithmonë në drejtim të kundërt. Për këtë arsye unë mendoj që ka ardhur koha që parlamenti të miratojë një rezolutë të përbashkët të gjithë kafshëve politike, ku ne përcaktojmë disa drejtime kryesore
të cilat janë të pashkelshme nga askush. Unë nuk e kuptoj se çfarë e shqetëson majorancën kur një propozim për një ligj caktuar vjen nga opozita. Nuk besoj që ka gjë të keqe, thjesht deputetët ushtrojnë të drejtën e tyre ligjvënëse. Nuk e di se çfarë shqetëson majorancën që një ligj të ketë konsultimin publik. Nuk e di çfarë shqetëson majorancën që të ketë forume diskutimi, që të ketë raportime që në mënyrë periodike ministrat të vinë dhe të raportojnë për sa i përket kritereve. Pikërisht këtë transparencë dhe këtë komunikim me kuvendin ka munguar gjatë periudhës të paktën të kaluar dhe unë shpresoj që të rekuperohet sa më shpejt, jo për ne, jo për politikën, për qytetarët, për të kuptuar që me të vërtet ky legjislacion që po ndryshon, që në pjesën më të madhe të rasteve nuk shkon në të njëjtin drejtim me atë të Bashkimit Evropian, është ai që do të ndryshojë situatën, është ai që do të ofrojë cilësi më të mirë arsimi, shëndetësie, që do të ofrojë luftën ndaj korrupsionit, që do të ofrojë atë sistem që sot tashmë mungon në Shqipëri. Për ta përmbyllur, për mos ta zgjatur sepse dua të përpiqem që të flas dhe në pikën tjetër të radhës. Një sër raportesh ndërkombëtare kanë dalë dhe janë publikuar, duke filluar me atë që u publikua edhe sot në mëngjes Freedom House, me raportin e Transparency International, me raportin e krimit organizuar, raportin e Departamentit të Shtetit, po edhe vetë raportin e progresit që publikohet në mënyrë të përvitshme për Shqipërinë, të cilët duhet kishin qenë plane pune për këtë kuvend, duhet kishin qenë plane pune për komisionet parlamentare dhe duhet kishin qenë plane pune për secilin nga ne për të fokusuar tek mënyra e ndryshimit dhe tek reformat, sepse tashmë është e vërtet që kemi një sistem i cili dënon, një sistem i cili me të mira dhe me të këqijat e tij e dënon dhe krimin organizuar dhe korrupsionin dhe ka ngritur mekanizmin për këtë. Ndërkohë që parlamenti sot duhet fokusohet në pjesën e parandalimit, në pjesën e çfarë mund të bëjmë më mirë për institucionet, në pjesën e asaj gjithpërfshirje që sot fatkeqësisht mungon. Ne duhet patjetër që ta bëjmë procesin e integrimit proces të një diskutimi kombëtar. Duhet më njëherë të nisim një dialog me qytetarët. Duhet pa tjetër që të lëmë interesin politik të ditës e të fokusohemi aty ku sot ka rëndësi. Ke ndryshimi, një ndryshim që s'ka ardhur, që nuk po vjen, që ndryshe nga çdo vend tjetër i rajonit, që nuk ka as probleme etnike, as probleme fetare, as diskutime dhe debate me fqinjët, përsa i përket çështjeve territoriale, ndodhemi po në të njëjtin proces. Kështu që shpresoj shumë që në javët në vijim, duke rifiluar dhe me punën e plot të Këshillit Kombëtar të Integrimit nga dita e nesërme, ne ta bëjmë këtë çështje diskutim për qytetarët, ta bëjmë këtë çështje diskutim për parlamentin dhe të sigurojmë atë që ky proces ka nevojë, gjithpërfshirje, sepse kjo fjalë kyçe sot nuk ekziston. Ky proces nuk ka pse të ketë pronar. Ky proces duhet të ketë vetëm përfitues, që janë qytetarët. Faleminderit. Faleminderit, fjala për zëvën sekretarin, zotin Gogu, pa kufizim kohë. E nderuar zonja kryetare, të nderuar kolegë, të nderuar kolegë besnik që jeni ende në ulset e kuvendit për të ndjekur raportimin e theksoj të Këshillit Kombëtar të Integrimit Evropian, cili është drejtuar me një vendosmëri të palëkundur nga zonja Tabaku, edhe kur kolegët e saj kanë menduar. Tani, sot, bashkë me zonjën Tabaku, ne raportojmë për punën e këtij këshilli, e startë të së cilit jeni pjesë e mire juaja, e shoqëria civile,
janë institucione të rëndësishme, të pavarura të vendit tonë, dhe është bërë goxha punë. Por, me qënë se Zonja Tabaku, kryetarja e këshillit, vendosi që të flasim më shumë për sfidat e integrimit europian të shoqërisë tonë dhe të shtetit tonë, pa diskutim që doja t'i thoshja dy fjalë që në fillim. Nuk ka Flamengo, Lejlek, Pelikan, që mos tak dhe zok shtetëktar tjetër që mos taket parë peisazhin e Shqipërisë në integrimin europian që është i karakterizuar nga një vendosmëri e palëkundur dhe nga një progres i prekshëm. Sepse do që tanë vendas është dhe bufi, pa tjetër që edhe mund të ignorojnë, sepse jetojnë për ditë tu. Po që Tirana është bërë kryeqyteti europian i Ballkanit perëndimor, të e tregojnë jo vetëm takimet e një pasnjëshme në qytetin tonë, të e tregojnë dhe e dëshmojnë jo vetëm deklaratat e presidentes së komisionit, e komisionerit të zgjerimit, e presidentve të vendeve antare të bashkimit europian, po këtë e dëshmon çdo europian i thjesht që mbrin në Tiranë dhe që shikon një shoqëri e cila lëviz me shumë intensitet dhe përballet me sfidat europiane njësoj si vendet anëtare. Përballet me migracionin, përballet me luftën, përballet me integrimin shoqëror, përballet me përfshirjen e pakicave, njësoj si një vend europian. Tani, nuk ka dëshmi më të madhe se sa një marrëveshje e arritur para disa ditësh midis presidencës së Këshillit Evropian dhe Parlamentit Evropian për planin e rritjes, i cili është shtegu i vetëm, jo vetëm i integrimit rajonal në një treg të vetëm, por është gjithashtu udhërrëfyesi drejt aksesit të zgjeruar të Bashkimit Evropian. Pra tashmë nuk ka më llafe. Tashmë ka një plan konkret me data, me burime financiare, me burime njerëzore, ku pa dyshim është një përgjigje e përpjekjeve konkrete të Shqipërisë dhe të gjitha vendeve të Ballkanit perëndimor dhe për të cilat ne jemi mirënjohës dhe krenar. Tani, progresi në reformën gjithë përfshirëse të drejtësisë në Shqipëri, që pa dyshim filli i integrimit ka pasur rolin e vetë pasi kanë nxitur atë forum ku janë jo vetëm parlamentar, jo vetëm krerët e institucioneve të drejtësisë dhe jo vetëm përfaqësues të shoqërisë civile, por dhe përfaqësues të shoqërisë shqiptare, të shtresave dhe të grupeve të ndryshme, ka bërë të mundur që të duket qartë fare që është një progres i pakthyeshëm. I pakthyeshëm. Dhe drejtësia europiane natyrisht që po fillon të ndihet në, jo vetëm në sallat e gjyqeve shqiptare, por gjithashtu në jetën e përditshme të çdo qytetari shqiptar. Jemi të padurueshëm që ta shohim që ai të jetë një realitet edhe më i prekshëm, jetë një realitet
edhe me i qënësishëm, të jetë një realitet, edhe më shpresdhënës dhe më optimist, pa diskutim, por është i pamohueshëm. Progresi që shoqëria jonë ka bërë në shëmbëllimin e drejtësisë europiane në mesin tonë. Tani, angazhimi proaktiv i Shqipërisë në nismat e bashkëpunimit rajonal dhe natyrisht kemi udhëhequr procesin e Berlinit bashkë me një tanë. Por Shqipëria ka pasur një rol të padiskutuar dhe për ta theksuar njëksimi i politikës si jashme tonë dhe asaj të sigurisë me bashkimin e Europian, unë besoj që është dëshmia më e mirë. Shqipëria ka konfirmuar tashmë që është një partner i besueshëm në rrugën drejt i integrimi rajonal në bashkimin Europian. E dëgjova kolegen me vëmendje, po për pa vazhduar më tutje, do doja që në këtë moment të ndaloja dhe të falenderoja. Do doja të falenderoja përsëri kryetaren e Këshillit për punën e palodhur që ka bërë, kolegët, por mbi të gjithë dua të falenderoj një ekip fantastik që mbështet Këshillin Kombëtar të Integrimit, që drejtohet nga Zonja Zenelaj, me të gjitha vajzat dhe djemt, të cilët janë aty pa orar dhe pa kursyer asnjë gjë në mënyrë që ne të bëjmë punën tonë. Mirënjohje të thellë, ne si kuvend duhet t'u japim atyre burokratëve shqiptar të cilët ja kanë zbardhur faqen Shqipërisë në negociata dhe në negocimin e mira faqeve të legjislacionit tonë dhe legjislacionit europian. Të gjithë negociatorët në çdo institucion, neve sot na duhet që t'u themi faleminderit. Dini pse? Është shumë kollaj që ta trajtosh integrimin europian si proces asimilimi, ku ne shqiptarët heqim dorë nga dallimet e dukshme të botëkuptimit tonë për bashkimin europian, por edhe për pjesën tjetër të botës, dhe bëhemi njësoj si ta, dhe mendojmë si ta, flasim si ta, kritikojmë si ta, por nuk është ky integrimi. Dhe që ta asimilohesh, ta përdorësh integrimin, dhe ta asimilohesh është njësoj si ti ngjitesh asaj shkallës së suksesit për hatrin tënd dhe ta përdorësh integrimin për suksesin tënd personal. Nuk është ky as qëndrimi i shumicës socialiste, po as qëndrimi, besoj, i parlamentit tonë. Nuk duam ta përdorim ne integrimin europian për ta arritur suksese personale. Edhe të sillemi si zyrtar të bashkimit europian, të cilët kanë botëkuptimin e tyre dhe për procesin. Nga ana tjetër, nuk duam gjithashtu as të sillemi dhe ta përdorim integrimin europian si tribalizëm parefisnor politik. Tani që të marrësh, të vish këtu dhe të bësh luftë, thua shiko, mua më takon e drejta për të ngritur komisione hetimore, patjetër, pa diskutim. Dhe kjo është e drejtë kushtetuese, kjo është e drejta opozitës dhe shumë mirë bën që e bën. Po që ta përdorësh këtë të drejtë për të filluar dhe për të mbrojtur nga kjo drejtësi për të cilën po na duartrokasin të gjithë, sepse deri më përpara nuk ngjasonte me drejtësinë europiane, dhe ta përdorësh këtë për të mbrojtur farefisin politik, për ta nxjerr farefisin politik nga tetrat dhe duart e drejtësisë, është njësoj si ta shohësh
Europën dhe t'i qeshësh me sy, po të plasësh me zëmër. Kështu që të i thuash Europës, unë dua paratë tua, unë dua të kem pushtetin tënd, po unë nuk dua të vazhdoj reformat që mua më bëjnë një realitet si ty, ky nuk është integrimi europian. Ky është tribalizmi, ku ti ruan pisin tënd brenda familjes së madhe europiane dhe ti nuk do të ndryshosh asnjë çik. Ndërkohë që ajo çfarë ka synuar Këshilli i integrimit europian dhe ajo çfarë synon kjo shumica socialiste dhe qeveria në integrimin europian është që ne të jemi atje të dallueshëm ti qytetarët e munguar të bashkimit europian për një kohë të gjatë. Sepse atëre do të shkojë dhe drejtësia europiane në vend, kur ata të cilët i kanë dhënë më shumë se sa i kanë marrë bashkimit europian, të bëhen një pjesë e vërtet e atij komuniteti. Dhe është kollaj të tallesh me ata infermierët dhe me ata doktorët kur mbërritën në dyert e Italisë, në ditët e pandemisë, në ditët kur të gjithë neve nuk e dinim se çfarë do të ndodhte nesër. Por qëndrimi, integrimi europian do të thotë që ti je aty për të dhënë dhe për të thënë unë dua të jem tu se dua të jap dhe jo ti marr. Dhe pastaj bëhemi qesharak si Teta Olga, që qumshtin ja duam fshatit, edhe trurin ja duam fshatit, po edhe mishin, po djemt nuk ja duam. Kështu që për ta vazhduar këtë diskutim, do doja të thoshja që vetmja rrugë drejt integrimit europian është që të gjithë së bashku, si antar të Këshillit të Integrimit Evropian, të Këshillit Kombëtar, ne të vazhdojmë ta shohim procesin e integrimit si një proces ku ne më shumë japim se sa marrim. Të shkollaj të shikosh dhe të bësh sikur qan i çantat e atyre padgjorve të cilët përpiqen të në Bashkimin Evropian për një jetë më të mirë. Dhe rrugës për atje kalojnë në një vend europian, pra në një tokë të lashtë europiane, siç është Shqipëria, dhe mund të humbasin edhe jetën, sepse ti ende nuk je gati këtu, i presësh. Se në momentin që ti ulesh dhe bën marrëveshjen me Bashkimin Evropian dhe thua, dua ti presi ty, jam gati t'i pres si ty, jam gati të ballafaqohem me migracionin njësoj si ty, jam gati që kjo shtëpi të jetë dhe shtëpia e tyre, ngrihen këtu pa tjetër ata të cilët duan vetëm t'i marrin këti proces. Dhe që kanë filluar të mendojnë si më të skajshmit e Bashkimit Evropian, jo se do nacionalizohen. Jo se do na cënojnë kurin e familje. Kështu që në fund fare duke falenderuar dhe njerë gjithë juve për shkollën e integrimit europian e cila ka bërt mundur që vajza edhe djem bëhen pjesë e këti procesi pirt me temër, mëndje, duke falenderuar për gjithë ato aktivitete që janë organizuar gjatë vitit ku Parlamenti është kthyer në një forum ku janë diskutuar sfidat dhe se si do të mundet të vazhdojmë më tutje punën tonë, duke falenderuar pjesëtarët e shoqërisë civile të cilët nuk kanë sosur së dialoguari me ne, natyrisht ata kryetaren e Këshillit dhe ata koleg pakët të opozitës të cilët se humbën asnjëherë rrugën dhe nuk e humbën asnjëherë shpresën që integrimi europian është e vetmja
e vetmia zgjedhje për ne. Vetmi shteg që ne na kthen në shtëpinë tonë, ku e cila kemi munguar për një kohë të gjatë, doja ta mbyllja, falenderoja dhe qoftoja që dhe këtë raport ta bëni pjesë të veprimtarisë. Faleminderit. Zonja Tabaku, vetëm lëvdata keni marrë, nuk... Problem dhe lëvdata, po... Kryetare, faleminderit, një replik të shkurtër. Së pari, në seancën e kaluar, më njëherë mbasi Parlamenti Europian miratoi dakordsinë për planin e rritjes në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike në këtë foltore, unë e përshëndeta dhe nuk dëgjova askënd nga majoranca që të bënte të njëjtën gjë, për të treguar faktin që na ndajnë shumë gjëra, por neve kjo çështje na bashkon. Së dyti, Parlamenti është check and balance. Parlamenti duhet të ketë fuqinë e kontrollit. Parlamenti duhet të ketë mbikëqyrjen dhe monitorimin. Dhe unë shpresoj që ashtu siç unë kam kaluar, edhe kam te kaluar mbi veten, edhe me disa vendime politike të partisë që përfaqësoj për këtë çështje, dhe zoti Gogu të bëj të njëjtën gjë. Të mos ta shohim me partitizëm këtë çështje. Se jo gjithmonë opozita e ka gabim dhe vetëm ne e kemi mirë. Ka gjëra që na ndajnë njerëzakonin shumë. Gjitha ato që u folën sot këtu, unë kam një mendim komplet ndryshe, por duhet ketë dhe gjëra të cilat duhet na bashkojnë. Dhe roli që luan Këshilli i Integrimit është njëri prej tyre. Të treti, përsa i përket hapjes së Këshillit Kombëtar të Integrimit, përsa i përket shoqërisë civile. Unë nuk kam për të rreshtur së falënderuar i stafin e Këshillit Kombëtar të Integrimit, kur dhe në një situatë të vështirë, kur parlamenti nuk funksiononte, ne kemi hapur Këshillin Kombëtar të Integrimit për shoqërinë civile dhe kemi diskutuar vimësisht për shumë tema të cilat besoj kanë qenë me interes për shoqërinë. Ashtu si zonja kryetare, besoj do t'ju vi propozimi, ne kërkojmë që me datën 9 maj, ditën e Evropës, ky parlament hapet për të rinjt, për studentët, si një shenjë që parlamenti nuk është i mbyllur, që çështjet e procesit të integrimit duhet të jenë themeli dhe thelbi i diskutimit të këtij parlamenti dhe shpresoj që këtë iniciativë ta merrni ju për të bërë një debat në këtë sallë në lidhje me procesin e integrimit. Faleminderit. Faleminderit. Kalojmë tek projekt ligji për aderimin e Republikës së Shqipërisë në protokollin e marrëveshjes mbi transportin ndërkombëtar të rastit tarve me autobus, në lidhje me transportin ndërkombëtar të rregull dhe të rregull të specializuar të udhëtarëve me autobus. Fjala për tarën, zëvëndës kryeministren, zonja Balluku, pa kofizim pohe. E nderuar kryetare, të nderuar koleg, projekt vendimi i cili po shqyrtojmë sot, parashikon aderimin e Republikës së Shqipërisë në protokollin e marrëveshjes mbi transportin ndërkombëtar të rastit të udhëtarëve me autobus, ndryshe i quajtur marrëveshja Interbus, në lidhje me transportin ndërkombëtar të rregullt dhe të specializuar të udhëtarëve me këtë mjet udhëtues. Vendimin ka aderuar në marrëveshje Interbus në vitin 2004 për herë të parë, dhe në bazë të kësaj marrëveshje kryen transporte ndërkombëtare të rastit apo ato turistike. Dhe në ndërkohë, nëpërmjet përdorimit të librave të udhëtimit, i cili lëshohet për subjektet e licencuara për transportin ndërkombëtar të udhëtarëve, ky proces formalizohet. Qëllimi i marrëveshjes Interbus është që të zgjerohet përmes dispozitave të këtij protokolli shtesë mbi procedurat për shërbimet e rregulla dhe të specializuara që janë objekt autorizimi. Protokolli synon të ndikojë në promovimin dhe zhvillimin e mëtejshëm të transportit ndërkombëtar të udhëtarëve në Europë, si dhe për të lehtësuar organizimin dhe operimin e tij. Ndërkohë, ka si objektiv strategjik të qeverisë për të rritur dhe forcuar sektorin e turizmit dhe dëshirën për të promovuar më tej shkëmbimin kulturor ndërmjet palëve kontraktuese të këtij protokolli.
si dhe dëshirën për të zgjeruar qëllimin e shërbimeve të transportit të përcaktuar në marrëveshjen Interbus për të mbuluar gjithashtu shërbimet e rregullta të specializuara që janë objekt i disa kushteve si më poshtë. Transporti ndërkombëtar rrugor të udhëtarëve të çdo komësie me anë të mjeteve dhe të shërbimeve të rregullta dhe të rregullta të specializuara me autobus, udhëtimet bosh të këtyre autobusëve që merren me këto lloj shërbimesh. Protokolli gjithashtu përcakton se palës kontraktuese duhet i garantojë zbatimin e parimeve të mos diskriminimit për shkak të komësisë, vendit ku është vendosur operatori i transportit, vendit të origjinës si dhe vendit të destinacionit të autobusit dhe shërbimit të ofruar. Ky protokoll ka qenë i hapur për nënshkrim nga palët kontraktuese të marrëveshjes Interbus, pranë sekretariatit të përgjithshëm të Këshillit të Bashkimit Evropian që vepron si depozitues i këtij protokolli dhe është nënshkruar nga Bashkimi Evropian. Mbretëria e Bashkuar, Principata e Andorës, Bosnjë-Hercegovina, Republika e Moldavisë, Republika e Maqedonisë së Veriut dhe Ukraina. Në një kohë kur turizmi në Republikën e Shqipërisë ka shënuar një hofë të ri, ndërkohë që pas një prove gjenerale të suksesshme të vitit 2023, kur në territorin ton hynë 10 milion pasagjer, sot kur jemi të përgatitur si pas gjitha projekcioneve për të pranuar dhe për të akomoduar në vëndin ton bi 14 milion pasagjer, të gjitha planet të cilat kanë të bëjnë me transportin detar, ato aeror dhe rrugor, janë të domosdoshme dhe prioritare. Çdo marrëveshje e cila akomodon një parafrim ligjor me të gjitha kriteret dhe kërkesat e Bashkimit Evropian, në këto moment janë shumë të rëndësishme. Ndaj, unë do të theksoja që përpjekjeve të qeverisë për të ngritur një infrastrukturë moderne, me ndërtimin e koridoreve rrugore, ashtu si që është ndërtimi i koridorit të 8, dhe ndërtimi i koridorit blu, një prej segmenteve të cilit do të dorëzohet në 30 qershor të këtij viti, pra segmenti i parë ai ishte lidh Tuman Kasharin, por duke pasur parasysh dhe një nyje shumë të rëndësishme që është nyja e lidhjes me aeroportin ndërkombëtar. Si dhe duke pasur të gjitha planet e tjera për këtë verë, për të hapur tunelin e Llogaraz gjithashtu në 30 qershor apo në ditët e para të korrikut, për të vazhduar më pas me dorëzimin e unazës madhe Tiranës në fund të dhjetorit të këtij viti, apo edhe dorëzimin e punimeve në aeroportin ndërkombëtar të Vlorës gjithashtu në dhjetor të 2024-s, sigurisht askush nuk mund të vë në dyshim të gjithë përpjekjen, angazhimin dhe fokusin e qeverisë shqiptare për të çuar infrastrukturën kritike, infrastrukturën e transportit detar, tokësor dhe ajror në një nivel tjetër, që do t'i përgjigjej fare mirë kërkesës së rritur të vizitorëve të huaj, por edhe të investitorëve të huaj në Republikën e Shqipërisë. Ju ftoj që ta votojmë sot të projekt ligj. Faleminderit për vëmendjen. Hapim diskutimet, fjala për zotin Petrit Vasili, përgatitet Mirela Pitu. Në nderuar kryetar e kuvendit, nderuar koleg deputet, sigurisht nuk kam asnjë mundësi tjetër përveç kësaj, që janë normale, pa asnjë diskutim, që të rimarë disa elemente kanë të bëjnë pikërisht me procesin e integrimit evropian. Të vërtetë atë lidhur me këtë proces, rradhat e propagandës nga ana tjetër dhe rezultatet konkrete të cilat flasin vetë. Është e qartë që raporti ynë me Evropën është një raport që vetëm ecën në të tatë pjetë, ka shnuar Kipëria për shkak të qeverisjes rekorde që nuk do të imaginonte do të kohën para, dhe vetëm fakti që tu që mbretëron e qeveris një majorancë e cila detyron Europën që t'i drejtohet institucioneve, gjykatave ndërkombëtare për të ndalur nisma ligjore të çmendura, të prirura vetëm nga mbyllja e gojës,
zaptimi informacionit, pyllje çdo mundësie që të vërteta dalin, i thot të gjitha. Pra, komunikimi, mekanizmi komunikimit politik me Shqipërinë, për shkak të kësaj qeverie me Europën është praktikisht zero, për te kortezive të rastit. Tu dëgjoj që me të njëjtën kurajo të marrë, ditët që jemi qendër e negocimit botëror, për shkak të organizimit të asambleve rutinë. Por fakti që, jo në një rast, po në disa raste, ashtu si kurse ishte rasti dhe për çështjen e daljes së të dhënave, po jap vetëm fakti që si mohojnë dot, paktën. Mund të mohojnë çdo gjë se, kur njëri humbet kontrollin ç'nuk bën, kur që rasti i daljes së dhënave kur sërish u detyruan të drejtohen në gjykatë ndërkombëtare, tregon që mekanizmi politik i komunikimit ka vdekur. Pasi përpara se të ndodhin këto, ka pasur rezoluta shumë të forta, o shumë kritike për kundër Shqipërisë, të votuara me shumica në Parlamentin Europian me 500 ca vota, pra të gjithë forcat politike kryesore europiane, të majtë të djathtë, kanë qenë pikërisht shumë kritik dhe shumë shqetësuar për çfarë ndodh Shqipëri. Por, tu s'ka pasur asnjë hap mbrapa, sepse në momentin që duhet që të shesim që jemi mirë me Europën, shesim një mbledhje. Ja, po bëhet një mbledhje, dile dhe të cepi bulevardit atje, ta puthit sa përqafime. Kur i thua esenca e komunikimit me Europën, që dyron Europën të shkojnë gjykatë ndërkombëtare, të thotë që si se ekziston, jetë zero nga na politike. Kjo e të vërtetë atë mëdha. Pa ka një gjë më të hidhur se sa kaq, që Bosnjë e Hercegovinës si hapen negociatat, dhe kësaj Shqipërisë qëndër e negocimit botëror e udhëhequr nga ju globali gjithë liderëve nuk i ka hapur ende, për mund të imaginoni me ato problemi që ka Bosnja, nga më seriozet, nga më kritiket, shqetësim ndërkombëtar, përplasje fort etnike, përpjekje për ndarje, për separatizëm, influenca nga më të fortat, nga linja dhe nga perëndimi, i hap negociatat. Pse? Se parametrat themelor funksionimit shtetit i ka dhe ekzistojnë. Kurse këtu as parametrat minimal të funksionimit të shtetit nuk ekzistojnë. Ligji medias, qetësimi i jashtëzakonshëm, sërish nga ato që sfusin dot nga dera për vjen ta fusin nga pencere, gjithmonë e gjithmonë, meraku i madh, si do kontrollojmë informacionin, si do mbyllim gojën, si do kufizojmë çdo të vërtet, po çdo kufizojnë më. Shejtanët kanë dalë nga shishja. Njëra dokumenta janë nëpër media, mira tjera janë nëpër institucionet e drejtësisë. Në një individ Shqipëri, a person, që ketë një mendim ndryshe, që kjo është një majorant grabiqare, me letrat të frikshme, sepse besoj që, po flasë për socialistët, nuk besoj se ka pasë një socialist që me ndonë dhe i do vinde i ditë, që do e ditonë dhe i bashkinë të Tiranës partijës socialiste, e do kishtë atë 5D-ën. Ajo tashi është, realisht është një 15D, 20D, po them 5 që janë tashi, që janë sheshit. Trusti lule lakrës, rëmbe parat, puti këtej, nëziri këtej, anej po këtej, dhe që ndodhë? Harin, që marrin 10 milion euro për taksë arsimi, a marrin dhe fukarajt më të fundit, e atje në astirës të ka i shkollë, e mira njerës. Ka një argument kundra për këtë gjë? Nuk ka një kopshtë, nuk ka një qerdhe. Dhe pastaj flasim për mrekullitë e integrimit evropian. Po deri para pak muajsh ishim listën ngri. Të gjithë media më prestigjioze botërore, thot lavatrice e pastrimit të paras, kryeqyteti qyteti pastrimit paras Tirana. Ta na shesin Tirana që bëri këtë eventin, bëri këtë mbledhje, bëri këtë gjë. Tirana që shkretohet nga betoni. Tirana që në sytë gjithë deputetëve të majorantës humbet gjelbrimin e saj, ku nuk kanë ku të shkojnë fëmijët, ku nuk kanë ku të shkojnë moshuarit. Dhe në gjitha këto pikpamje, e vërtet është që Europa dhe integrimi evropian ka shënuar një hap shumë të madh faqe saj qeverie, dhe në drejtim të afrimit të Europës, pa ka bërë? Ka rifutur bizhozin, një hap shumë evropian.
ka legalizuar kanabisin, edhe më europian. Kurse kur vjen puna për të bërë portin e Durrësit, me garë të hapur ndërkombëtare, ashtu si kurse Europa ja kërkon, a, këtu jemi të pavarur, jemi të më vetësuar, nuk ne imponon dot njerine, as Europa, as Amerika. Kurse kur të bëjmë atë mbledhjen me europianët, ja shikoni mbledhjen. Pra, është niveli i vulgaritetit, për shkak të kapjes shtetit, është në një moment nga më tragjikët dhe më dramatikët për vendin. Shumatorën e kemi shumë qartë. Për shkak të këtij shteti, të kapur, të shkatruar, të korruptuar në çdo qelizë të tillë, përgjigja e heshtur dhe dëshpërimi është popullimi. Si do t'i themi që kemi integrim evropian shumë mirë, që bëre bën punën shkëlqyshëm, ligjet zbatohen dhe nga gëzimi i madh që gjithë kjo gjë funksionon kaq mirë, prandaj shqiptarët ikin. Po pse nga 2012 ku hap program ndërkombëtar nga organizata botërore e migracionit për të administruar rikthimet me njerë mas liberalizimit vizave, ku risku për largime ishte i logjikshëm dhe i pritshëm, nuk ndodhi, ndodhi tani. Kryetari këtyre bërtiste, 100 vet ikin nga Shqipëria, po pse ikin? Edhe bërtiste i argumenton të nga qeveria, po kjo tani, do të shti poshtëra i që e thotë këtë gjithët. Pra kemë bëjme, karagjoz, për të justifikuar atë kapjen, përpiqen gënjen për para çdo gjë. Tu i kanë dëgjuar shqiptarët, standartin mizerabël, standartin e poshtër të mashtrimit, vetëm për të kaluar radhën. U tha 24 ore, uj, kryetarëve të Tiranës, e mbështeti edhe ky. Kryeministri lemë ky, Karagjozi bashkisë Tiranës. Po rritën e 40% çmimin e ujit. Ku e kanë ujin? E, po nuk mund të realizojë. 10 vjetë për para thështë, do përgjigje mund për ujë 24 orë, personalisht. Kur vjen puna për të dhënë llogari, pas ka rëndësi. U than shëndetësi falat shqiptarëve. Një poshtërsi shumë e madhe, se e dini shumë mirë që nuk bëhet shëndetësia falas. Ua kam thënë dhe kur kemi qenë, bashku në bashkë qeverisi. Ishte një turp dhe i maskarë dhe ku madhë. Ku është shëndetësia falas? Ku është shëndetësia falas? Është lulëzimi i kushe disa spitare private, masivisht, 300 milion euro ndonë nga xhepin kohët pandemis, e shëndetësis falas, që për titën me të mëdhej, me të mbaj, do të abim për tjetër, gjallë avdekur, brënda 4 vjetëve e kemi të mbaruar, van 11. E ku është shëndetësia falas? E tjera, pra, thënë me pak fjalë, kur nuk e asë më të voglin, integritet juridik, kur u rrenë llogaridhënien, sepse gjithë historia dhe komisionet e timore, ju e dini shumë mirë që nuk u bën nga vullneti juaj, po ke që e një presion shumë i madh i ndërkombëtarëve. Edhe sigurisht kaluan nga ky variant dhe varianti që këto komisionet ngritura ti bllokojmë tani, ashtu sikur se po ndodh rëndom. Pra, dimensioni i bashkëtesës me demokracinë është i pamundur për këta, dhe për këtë arsye edhe integrimi evropian ngjës në vend, e për turpin e tyre, ajo Bosnia me 500 probleme ecën përpara hap negociatat, kurse për shkak të këtyre ne jemi në bisht e Europës. Dhe sigurisht, as do të pranojmë, do të demaskojmë pa u lodhur, dhe do të i shpjegojmë çdo shqiptari që për shkak të kësaj hajdutërie dhe korrupsioni, ne jemi jashtë Europës dhe sot e kësaj dite. Faleminderit. Fjala për zonjën Mirela Pitushi, përgatitet zonja Antigje Ekonom. E nderuar zonja kryetare, të nderuar kolegë deputet. Sot në këtë seancë do të diskutojmë mbi projekt ligjin për aderimin e Republikës së Shqipërisë në protokollin e marrëveshjes mbi transportin ndërkombëtar të rastit udhëtarëve me autobus, pra marrëveshja Interbus, në lidhje me transportin ndërkombëtar të rregullt dhe të rregullt të specializuar të udhëtarëve me autobus. Në kushtet kur Shqipëria është bërë një destinacion i lakmuar nga pushusit anëmban botës, lëvizja e tyre në mënyrë sa më komode me parametra europian është një domosdoshmëri dhe kërkesë
imediate, por dhe një kërkese domosdoshme për gjithë udhëtarët që shkojnë jashtë territorit të vendit ton dhe ata që hynë brënda ti. Kjo marrëveshje u miratua duke pasur në konsiderat dëshirën për promovimin dhe zhvillimin e transportit ndërkombëtar në Europë dhe veçanërisht për të lehtësuar organizimin dhe operimin, si dhe dëshirën për të lehtësuar shkëmbimin kulturor dhe turistik mes palëve kontraktuese. Marrëveshja Interbus, e njohur zyrtarisht si marrëveshja ndërkombëtare për transportin e përgjithshëm me autobus, është një marrëveshje ndërkombëtare që synon të rregullojë dhe lehtësojë transportin e pasagjerëve me autobus midis vendeve të nënshkruara. Qëllimi i kësaj marrëveshje është të lehtësojë transportin ndërkombëtar të pasagjerëve dhe të përmirësojë bashkëpunimin midis vendeve për të siguruar një shërbim të përshtatshëm dhe të sigurt për udhëtarët, pra një standard të ri për shërbime të reja. Disa nga parashikimet kryesore të marrëveshjes Interbus janë: marrëveshja ka për qëllim të lejojë lirinë e qarkullimit të autobusëve midis vendeve të nënshkruara, duke eliminuar pengesat dhe kufizimet e zbarkimit dhe ngarkimit të pasagjerëve. Interbus synon të lehtësojë procedurat kufitare për autobusët dhe pasagjerët e tyre, duke reduktuar formalitetet doganore dhe të kontrollit të identitetit në kufi. Marrëveshja përfshin parashikime për të siguruar të drejtat dhe sigurinë e pasagjerëve gjatë udhëtimit me autobus, duke përfshirë sigurinë e trafikut dhe sigurinë në rrugë. Interbus përfshin standarde të përbashkëta teknike për autobusët dhe automjetet e përdorura në transportin ndërkombëtar, për të garantuar sigurinë dhe cilësinë e shërbimit të transportit. Marrëveshja synon të përforcuar bashkëpunimin ndërmjet autoriteteve kompetente të vendeve të nënshkruara për të zbatuar dhe monitoruar zbatimin e kushteve të marrëveshjes. Marrëveshja zbatohet në transportin e pasagjerëve të çdo nacionaliteti në territorin e Bashkimit Evropian, vendet e Ballkanit Perëndimor, Britaninë e Madhe dhe Irlandën e Veriut. Protokolli është nënshkruar nga pala shqiptare në 30 shtator 2021 sipas parashikimeve të legjislacionit në fuqi për marrëveshjet ndërkombëtare. Shtrohet pyetja pse ka lindur nevoja për këtë protokoll. Duke marrë në konsiderat dëshirën për të promovuar dhe zhvilluar mtej transportin ndërkombëtar të udhëtarëve në Europë dhe për të lehtësuar organizimin dhe operimin e tij, rëndësi e shtuar të turizmit dhe dëshirën për të promovuar mtej shkëmbimin kulturor ndërmjet palëve kontraktuese të këtij protokolli, si dhe dëshirën për të zgjeruar qëllimin e shërbimit transportit të përcaktuar në marrëveshjen Interbus për të mbuluar gjithashtu shërbimet e rregullta dhe të rregullta të standardizuara që janë objekt i disa kushteve. Për të arritur këtë, u pa e nevojshme që qëllimi i marrëveshjes Interbus duhet të sqarohej me anë të dispozitave që përcaktojnë procedura për shërbimet e rregullta, shërbime me itinerare me një pikë qëndrimi ose për shërbime turistike dhe të rregullta të specializuara për atë grup udhëtarësh që lidhe me një aktivitet caktuar, për shembull nxënësit e shkollave dhe punëdhënësit në lidhje me punëmarrësit që nisen nga një vend qëndrimi në objektin e shkollës ose objektin e punës të përcaktuar. Protokolli, por edhe marrëveshja bazë, janë akte të standardizimit të ofrimit të shërbimit dhe përfitimit të tyre të dy grupeve të mëdha që janë operatorët e shërbimit dhe udhëtarët, që të sigurohet një siguri fizike, standarde teknike që duhet kenë mjetet apo një mobilitet të kërkuar për udhëtarët. Protokolli parashikon masa për të siguruar përshtatshmërinë për udhëtarët me nevoja të veçanta, duke përfshirë personat me aftësi të kufizuar ose nevoja të tjera të veçanta për shërbime të përshtatshme. Autorizimet për shërbimet ndërkombëtare të rregullta dhe të rregullta të specializuar të udhëtarëve lëshohen nga autoriteti kompetent i palës kontraktuese në territorin e së cilës është vendosur operatori transportit. Autorizimet lëshohen emër të operatorit dhe nuk janë të transferueshme dhe periudha e vlefshmërisë të një autorizimi nuk duhet kaloj 5 vjet. Pra ky protokoll duhet të lidhet për një periudhë prej 5 vjetësh nga data e hyrjes së tij në fuqi. Kozgjatja e këtij protokolli do të zgjatet automatikisht për periudha të njëpasnjëshme prej 5 vitesh midis tyre palëve kontraktuese që nuk shprehin dëshirën për të marrë dhe për të vepruar kështu. Autorizimet do të lëshohen në marrëveshje me autoritetet kompetente të gjithë palëve kontraktuese në territoritë të cilëve merren ose zbriten udhëtarët.
Autoriteti autorizues do të përcjell tek këto autoritete kompetente, si dhe tek autoriteti kompetent të palëve kontraktuese. Teritoret e të cilve kalojnë pa marrë ose zbritur rrugëtar, një kopje të aplikimit së bashku me kopjet e çdo dokumenti tjetër për katës të vlerësimit të tij. Përveç rasteve të forcave madhore, operatori një shërbimi ndërkombëtar të rregullt ose të rregullt të specializuar do të fillojë shërbimin pa vonesë dhe deri në përfundimin e autorizimit. Do të marrë të gjitha masat për të garantuar një shërbim transporti që përmbush standardet e vazhdimësisë, rregullsisë dhe kapacitetit. Operatori duhet paraqes itinerarin e shërbimit, vendalimin e autobuzit, orare, tarifat dhe kushtet e transportit, në mënyrë që të siguroj që një informacion i tillë të jetë në dispozicion të të gjithë përdoruesve. Me qëllim që të lehtësohet menaxhimi i këtij protokolli, është krijuar një komitet i përbashkët. Si rezultat i këtij dokumenti, ky komitet do të përbëhet nga përfaqësues të palëve kontraktuese. Komiteti i përbashkët duhet të informohet për çdo kërkesë të bërë nga një palë kontraktuese ose çdo shtet i tretë për të bërë anëtar i Bashkimit Evropian. Ky protokoll zvendçon protokollin e marrëveshjeve me transportin ndërkombëtar në rastet e udhëtarëve me autobus, ku Shqipëria e ka ratifikuar në ligjin 9305/2004 me transportin ndërkombëtar të rregullt dhe të rregullt të specializuar të udhëtarëve me autobus, duke bërë që protokolli më pashëm mos të ketë asnjë vlerë ligjore. Protokolli nuk përafron me ndonjë akuizë të Bashkimit Evropian, por rregulloret e cituara në shtojcën 1 të protokollit janë përafruar me rregulloret e Këshillit të Evropës dhe këto rregullore janë të përafruar me aktet nënligjore me të cilat operon transporti udhëtarëve në Shqipëri. Protokolli për transportin ndërkombëtar të rregullt dhe të rregullt të specializuar të udhëtarëve me autobus përmbush objektivin e 11 të zhvillimit të qëndrueshëm, qytete dhe komunitete të qëndrueshme, ku parashikohet që deri në vitin 2030 të sigurohet akses në sisteme transporte të sigurta, të përballueshme dhe të qëndrueshme për të gjithë. Për zbatimin e këtij protokolli ngarkohet Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë, si institucioni përgjegjës për marrjen e masave. Ratifikimi i këtij protokolli shtesë nuk parashikon shpenzime buxhetore shtesë. Nga pikpamja ligjore, projekt ligji i paraqitet për shqyrtim kuvendit bazuar në nenin 78, nenin 83.1 dhe nenin 121 të kushtetutës. Në aspektin procedural, projekt ligji është paraqitur në përputhje me kërkesat e rregullores kuvendit. Në aspektin formal, projekt ligji përbëhet nga dy nene dhe teksti i protokollit bashklidhur. Të nderuar koleg, ju ftoj ta mbështesim me vot këtë projekt ligj, pasi ky projekt ligj shërben për mobilitetin e udhëtarëve dhe sfidat që po ndjek Shqipëria këto vite në fushën e turizmit për të nxitur dhe mbështetur më tej dhe me këtë lloj shërbimi. Faleminderit. Fjala për zonjën Adiçe Ekonomi, përgatitet zonja Elda Hoti, më pas zoti Rion Braçe. Të nderuar kryetare, të nderuar kolegë. Marrëveshja që po diskutojmë sot për aderimin e Republikës së Shqipërisë në protokollin e marrëveshjes mbi transportin ndërkombëtar të rastit të udhëtarëve me autobus, në lidhje me transportin ndërkombëtar të rregullt dhe të rregullt të specializuar të udhëtarëve me autobus, vjen në vijim të marrëveshjes bazë interbaz, marrëveshje të cilin vendi ynë e ka ratifikuar prej vitit 2004. Në bazë të kësaj marrëveshje, kryen aktualisht transportet ndërkombëtare të rastit dhe ato turistike të udhëtarëve me autobus. Kjo marrëveshje zgjerohet sot me këtë protokoll, duke shtuar dy shërbime të reja në fushën e transportit ndërkombëtar të udhëtarëve, duke ofruar kështu një standard të ri për shërbime të reja transporti, si dhe mobilitet më cilësor nëpërmjet udhëtarëve të vendeve që e kanë ratifikuar këtë marrëveshje. Për dijenin tuaj, kjo marrëveshje është nënshkruar nga të gjitha vendet e Bashkimit Evropian, vendet të Ballkanit Perëndimor, Ukraina, Mbretëria e Bashkuar e Britanisë së Madhe, Irlanda e Veriut, Republika e Moldavisë, Principata e Andorës e të tjerë. Protokolli i sotëm vjen si kërkesë e Komisionit Evropian dhe ne aderojmë në këtë protokoll edhe në kuadër të harmonizimit dhe parafrimit të legjislacionit me Bashkimin Evropian në të gjitha nivelet, si dhe i përgjigjemi edhe ftesës së partnerëve tanë strategjik, BE në rastin konkret për të qenë pjesë e kësaj marrëveshje. Pra, ky protokoll vjen si një plotësim i një kuadri ligjor dhe së bashku me marrëveshjen bazë,
sjellin një standardizim të ofrimit të shërbimeve apo përfitimit të tyre për të dy grupet e interesit që janë operatorët dhe ullëtarët. Në terma më konkret, në nënshkrimi këti protokolli, nënkupton kalimin e transportit të rastit në transport të rregullt. Kjo do të thotë që transporti do të zhvillohet mbi bazën e një itinerari i cili nuk është vetëm për qëllime turistike. Dhe autorizimi që lëshohet për këtë shërbim, përveç të dhënave për operatorin, duhet të ketë përcaktuar qartësisht itinerarin e rregullt, pra pikën e nisjes dhe të mbërritjes, stacionet e qëndrimit, periullën e operimit, si dhe frekuencën e lëvizjes nëse do të jetë ditore, javore apo mujore. Shërbimi i dytë i shtuar është transporti i rregullt i specializuar, i cili lidhet me grupe të caktuara interesi, siç janë punëtorët, studentët apo nxënësit e shkollave. Pra protokolli rregullon dy shërbime, të cilat nuk kishin të përfshira në marrëveshjen fillestare. Këto shërbime të reja do t'i mundësojnë operatorëve shqiptar dhe të huaj që hyjnë në Shqipëri standardizim, qarkullim më të shpejtë si dhe kontroll më eficient të dokumentacionit në kufi. Kushtet e vendosura për operatorët e transportit rrugor të ulltarëve, kushtet teknike që zbatohen për automjetet, hyrja në treg, autorizimi për shërbimet e rregullta dhe të rregullta të specializuara ndërkombëtare, dispozitat sociale, doganore dhe fiskale, standarde teknike që zbatohen për autobuzet e të tjerë, përbëjnë një pjesë të mirë të elementeve të këtij protokolli. Të nderuar kolegë, në vitin 2023, Shqipëria shënoi një rekord historik për numrin e turistëve të huaj që vizituan vendin. Pra, pa hezitim mund të themi që turizmi ishte kryefjala e vitit të kaluar, kryefjala që e shoqëroi Shqipërinë tonë edhe në arenën ndërkombëtare kudo ku ajo u prezantua. Dhe pa dyshim që pritshmëritë për këtë sektor pritet që të jenë edhe më të larta për vitin 2024. Por, ky sukses i jashtëzakonshëm bën që sfida dhe përgjegjësitë të jenë edhe më të mëdha. Prandaj del për detyrë që angazhimi duhet të jetë maksimal në çdo sektor që lidhet drejt për drejt me turizmin. Edhe miratimi i këtij projekt ligji të sotëm do të ndikojë në rritjen e cilësisë së shërbimit të transportit, si dhe promovimin e turizmit, sepse protokolli merr në konsiderat dëshirën për të promovuar e zhvilluar më tej transportin ndërkombëtar të ulltarëve në Europë, si dhe për të lehtësuar edhe organizimin e operimin e tij, si dhe rëndësinë e shtuar të turizmit për dëshirën për të promovuar më tej shkëmbimin kulturor ndërmjet palëve kontraktuese të këtij protokolli. Prandaj koleg, për shërbime transporti më të organizuara, më cilësore dhe më të standardizuara për ulltarë shqiptarë dhe ata ndërkombëtar, juftoj të gjithëve që ta votoni këtë marrëveshje. Faleminderit. Faleminderit. Fjala për zonjën Elta Hoci, përgatitet zoti Erion Braçe, më pas zonja Zheni. Të dashur qytetar, sot është një ditë e rëndësishme për Parlamentin Shqiptar, por edhe për proceset demokratike në vendin tonë. E mbani mend, i kujtojmë të gjithë se si krenoi kryeministri, ministrat, ju deputetët e mazhorancës për reformën drejtësi. Reformën drejtësi e bëri Partia Socialiste jo Amerika, thoshte kryeministri. Se faktikisht ky ishte objektivi i tij vetëm, kapja e drejtësisë për të mbrojtur nga dëshkimi për aferat tindra miliona euro që mbajnë firmën e tij. Por të dashur qytetare, vërteta vonon, por nuk harron. Qëllimet e mbrapshta vinë në një moment dhe dalin në pa. E pikërisht, sot është momenti, se kjo mazhorancë do të provojë para qytetarëve shqiptar, para partnerëve ndërkombëtar, se sa shumë e doni ju reformën drejtësi dhe sa shumë bëni për ta mbështetur atë. Sot ky kuvend do bëhet dëshmitar i mbrojtjes së korrupsionit qeveritar me forcat e kartonit. Por do të bëhet dëshmitar edhe i goditjes më të madhe që është bërë ndonjëherë gjykatës kushtetuese. Ja, ju jeni këta, mbroni me forcën e kartonit korrupsionin qeveritar. Mbroni Olta Gjaçkën, burri së cilës është investitor strategjik i Edi Ramës. E dini dhe madje mbroni me krenari. I mbroni mandatin i cili në fakt duhet ishte hequr më shumë se 14 muaj më parë. Gjykata kushtetuese ka folur qartë, por ju nuk njihni as gjykata, as ligje e as kushtetut. Ju jeni këta, ju ka njohur shqiptarët, ju ka njohur ndërkombëtarët, jeni demaskuar. Aktin e të cilin e keni vënë në jetë për më shumë se një viti dhe finalizimi sot sërish me votë kundër, të paktën si që keni paralajmruar, ju vendos ju përballë në llogoren e një lufte që i keni hapur drejtësisë.
Kjo është e papranueshme. Hallet i keni të mëdha, por nuk do mund t'i zgjidhni duke goditur drejtsinë, duke goditur institucionet e pavarura, duke goditur edhe mediat, nëpërmjet një komisioni turpi që do ngrini sot, po në këtë kuvend. E dim shumë mirë si jeni zhytur. Çfarëdo që të bëni, nuk do të shpëtoni dot. Kryeministri Edi Rama nuk do të shpëtojë nga përfshirja drejt për drejt në trafikun e drogës në Xhibrak. Ka të zhytur kokëkom vëllain e tij. Ka presion ndaj drejtësisë e as zot në qiell që e shpëton. Erjon Velia nuk i shpëton dot skemës së PSD-s. Nuk i shpëton dot inceratorëve. I keni orët e numruara, jeni të zhytur, u pa qartë se si i përdoni drejtorat për të vjedhur, para që i përdoret për të blerë edhe votat. Është faktuar tashmë. E dim që nuk keni qetësi, sepse po hapen dyrët e burgut për ju një nga një. Mos e ulni kokën sepse gara se kush do shkojnë në burg, ministra apo zëvendësministra, drejtora apo ku e diun se çfarë është shumë e gjatë. Shumë e gjatë sepse ju jeni qeveria e burgut. Jeni në alarm sepse jeni në fundin tuaj politik. Prandaj sulmoni median, prandaj sulmoni dhe shantazhoni dhe drejtsin. Po ky është standardi juaj. Prokurorët që amnistojnë aferat tuaja duhen mbështetur, ndërsa ata që hetojnë në mënyrë të pavarur duhen linçuar, duhen sulmuar, duhen përgojuar. Por e vërteta është sot në sytë të gjithë shqiptarëve. Ju keni ndërtuar sistemin më të korruptuar në 34 vite. Dhe vjedhni një dhoj si në pushtetin qendror, ashtu edhe në pushtetin vendor. Njësoj si që vjedh Edi Rama në qeveri, ashtu vjedh edhe Erjoni në bashki. Por sa do të përpiqeni, nuk do të arrini dot të afshini të vërtetën. E keni të kotë sepse nuk do të shpëtoni dot. Nuk do të shpëtoni dot drejtësisë e për më tepër drejtësisë së popullit. Revolta qytetare do t'ju marrë përpara. Faleminderit. Fjala për zotin Erjon Braçe, përgatitet zonja Zheni. Dhe koleg, natyrisht marrveshja e sot me hap rrugë për të vendosur standard një nga veçanërisht prioritet tani në këtë periudhë. Ky vit radhazi Shqipëria një dart. Për këtë shkak edhe të mobilitetit në fundit. Për fat mirë po shkojmë drejt turizmit jetor. Fat mirë turizëm po shpërndahet në gjithë këto cepi Shqipëris, sot glon pikërisht nga shtetas të huaj që vinë kaluar të tyre këtu, po edhe për të një kulinarin, natyrisht, të ndosin një marrëdhënie me këtë qytetarët e këtij. Është detyrimi ynë që edhe në këtë vend të ofrojmë këta shërbime që ata kanë vendet e tyre. Është detyrimi ynë që edhe në këtë vend kemi të njëjtin standard shërbimi, generalisht transportit, ban, siç ata e kanë edhe në vendet. Do duhet që të gjitha agjencitë listatuese natyrisht të integrohen në një proces që përmirëson gjithnjë më shumë shërbimet në këtë vend, dhe jo vetëm tashmë përkundrejt turistëve të huaj, po edhe përkundrejt qytetarëve të Shqipërisë. Do duhet që këto shërbime rrath parë qytetarët e Shqipërisë kanë të tilla në standarde të garantuara, e më tutje pastaj çdo mik i hyni të marrë prej këtij vendi atë që ne ofrojmë të përfitojnë. Kjo është shumë e rëndësishme që kjo marrëveshje bëj përpara, votohet në Kuvendin e Republikës, të organet që janë të lidhura me zbatimin e saj të demonstrojnë efektivitetin e tyre për ta bërë edhe këtë shërbim që ka kualitet standard dhe është tehtësisht i aksesuar nga shqiptarët, po edhe nga tuhu. Por për te i kësaj, unë të ndoja që sot këtu të flisja edhe për një çështje që nuk ka lidhje me këtë pikë të rendit ditës, do e mos, ka lidhje pa diskutim me kurin kombëtare dhe sovranitetin e këtij vendi. Ka lidhje marrëdhëniet i ditës Shqipërisë
dhe fqinjve të saj, krenarisht Republikës Greke, po mbi të gjitha ka lidhje qartë edhe marrëdhëniet midis popujve të saj. Sot është data 10 prill. 30 vjet më parë, si kjo ditë, një organizat pallur terroriste nga vendi i fqinjë, nga Greqia, mori një sulm, mori përsi sulmin e kryer një ditë më parë territorin e Republikës Kosovën, tar pe shkëpi. Gjatë sulmit, vetëm të vrarë tarak shqiptar. Fatmir Sheu, Darsen, kërkoi që të lënduar vetëm edhe të tjerë tarak shqiptar në pjesë Kosovës, tarë të pe shkëpi. Një ditë si kjo, 30 vjet më parë, organizata terroriste MAVI mori përsi sulmin, të radhë publikë tare dhe natyrisht kuri madhe dënjit midi dhe Greqisë. Të doja të kujtoja që ne sa për kishim hyrë në demokracinë, po, tërkohë që vëndë tinë, vetëm që gatë kohore në demokraci, kraun tjetër, mojë gjithë gati shmërinë për të hetuar dheri në fundë. Moment në parë, nuk mohoj, sense, njërë individuale dhe të ushtarakve grek në sulmin teritorit Republikës. Fatë keqë dhe pas, je edhe sot, heshtja për kundrejt një gjarje të tilë, për, jo vetëm politikën, për dhe institucion, publikës, por edhe projtës gjithë. Këra institucion, fatë, janë për gjarje, dhe në dorët familjarëve të viktimave. Unë mendoj që për këtë çështje ne duhet të flasim për një çështje. Kur nuk është hetuar gjërsi dhe në detaje, dhe kur për të ka patur për gjërsi. Gjëra ka ndodhur në territorin e Republikës, ta hetuar deri në ta gjykuar e për të ndëshkuar deri në është një i Republikë. Gjarja nuk ka personat pa njohur. Gjarja ka personat i njohur. Të përfshirë gjërësisht politik e me mbështetje të qartë politike ka forcat politike tu, Shqipëri. Një vit më pas, ku e se ditë, ka patur një sulm të dytë teritorin e Republikës. Ka ndodhur në postën kufitare të Llongës. Dhe naturisht, ka qenë bashkëpunimi i qeverisë greke të asaj periudhe, në autoritetet shqiptare të asaj periudhe, që ngjarja nuk u pasua me viktima. Ngjarja një përpara. Ushtarakët shqiptarë u njoftuan të hapin e zjarrit. Zjarrit. Ushtarakët shqiptarë vendosën në postën e Llongës, bëri të mundur që komandoja të jetë pas. Dhe autoritetet greke bën edhe më shumë se sa kaq, kur 7 personat e asaj komandoje. Autoritetet greke bën edhe më shumë se sa kaq, dhe kanë bërë kontroll në banesat e këtyre personave dhe të tjerëve që kishin ngritur një organizatë të tillë kriminale, terroriste, me përbërje shtetas shqiptar dhe shtetas grek, përfshir edhe ushtarak grek, që u vun para përgjegjësi. Por kur për sulme terroriste përkundër? Thjesht vetëm për armbajtje pa leje. Ka qenë detyrimi i palës shqiptare të çonte hetimet përpara për sulmet në territorin e saj. Për fat keq ka ndodhur që autoritetet shqiptare, veçanërisht ato të rendit edhe të sigurisë, të ushtrisë gjithashtu, të mos kenë këmbyer asnjë letër porosi në autoritetet greke. Ka patur vetëm raportet dërguara nga Ministria e Punëve të Jashtme të asaj periudhe në Ministrinë e Punëve të Jashtme të Greqisë, por kur dokumenta zyrtare që mund të kishin vlerë për hetimin. Kjo ka pasuar pastaj edhe dëshkimin e komandos terroriste greke, thjesht dhe vetëm për armbajtje pa leje. Fytyrat janë të njohura, janë këta. Këta janë arrestuar. Ditë pas ngjarjes së Elvinaq, fill pas sulmit të Kosovës e Llongës. Emrat e tyre janë po prapë
Pra e që ishte më rëndësishme ka të bëj pikrisht me armët që ju gjetë. Në armët e mara në postën kufitare të peshkëpis gjatë tërheqes pas sulmit nga Katar, prasin e dy ushtarakve shqiptar atje. Ajo që ndodhi më pas ka të bëj pikrisht me faktin. Që policia shqiptare, prokuroria e Republikës, shtëpia e drejtësisë së periudhës e Shqipërisë ka dërguar absolutisht asnjë dokument përmes letër porosive që të vlenin, të kishtin vlerën për të vijuar hetimet në para përgjisi ta njerës. Shikoni, kjo ngjarje nuk është marrë kur seriosisht. Natyrisht, që do duhej që drejtësia e re të merë një herë të vetme seriosisht me këtë ngjarje. Ngjarja më e rëndë që ka ndodhur midis rëndeve tona, një periudhë kohore nga 90-ta. Nuk ka ndodhur kur, as në periudhat kur ne kishim vështërsia e më të mëdha, siç ishte 94-ta, e trazira, jashtëzakonshme në territorin e Republikës Shqipërisë. Ka ndodhur në kushte paqeje të plot, dhe ka ndodhur nga një organizatë terroriste, e shpallur e tillë nga Greqia, e për cilën ne duhet të hetonim, e të ndëshkonim, banim përgjegjës të autorët e asaj ngjarje. Heshtja që pason, patjetër që nuk i bën mirë marrëdhënieve tona. Unë mendoj që për ngjarje të tilla duhet të flasim, komunikojmë. Në mbi të gjitha duhet të komunikojmë në gjuhën e ligjit, e të ndërmarrim veprime të qarta ligjore, i bëjmë përgjegjës të gjithë ata që i hedhin helm e dëmtojnë marrëdhëniet midis dy popujve tan dhe dy vendeve tona. Janë marrëdhënie që duhen kuruar me shumë kujdes. Sepse jemi të dënuar të jetojmë në paqe e në fqinjësi të mirë. Nuk mundet. Persona, që atje banë në Greqi, konsiderohen pjesë të organizatave të nxjerra jashtë ligjit. Shqipëri janë brenda ligjit e më keq akoma të dominojnë jetën politike të vendit. E më keq akoma të prishin marrëdhëniet apo të synojnë marrëdhëniet midis dy vendeve tona e dy popujve tanë. Vetëm drejtësia çon vend këto marrëdhënie. Dhe drejtësia duhet shkoj deri në fund, sa kohë që në mes është edhe gjaku të arakve shqiptar. Faleminderit. Fjala për zonjën Zheni Gjergji, përgatitet zonja Ina Zhupa. Lejoni ta nis fjalën time me Gustavo Petros, politikan që thotë: Një vend i zhvilluar nuk është ai të varfrit kanë makina, po kur të pasurit përdorin transportin publik. Ai projekt ligji që po shqyrtojmë sot për adhërimin e Republikës së Shqipërisë në protokollin e marrëveshjes mbi transportin ndërkombëtar, pra Interbus, duhet vlerësuar, pasi shumë kush do të thoshte se problemet në këtë sektor janë të mëdha. Dhe mund të themi se Shqipëria mund të jetë vetmi vend në Europë, dhe nuk do ta egzagjeroja po të thosha, vetmi që nuk ka ende stacione autobusësh me standarde europiane, thofshin këta për linjat ndërqytetase ashtu edhe për ato ndërkombëtare. Po ky nuk është i vetmi problemi këtij sektori, aq i domosdoshëm në kohën kur pretendojmë të ndërtojmë dhe të mbajmë një imazh turistik europian. Transporti publik është një nga aktivitetet kryesore ekonomike, por ka edhe një dimension social. E parë kjo nga aspekti qytetarit si konsumator, pasi për shumicën e popullsisë, veçanërisht për grupet e disavantazhuara, si të varfrit, të moshuarit, gratë, invalidët, autobusët janë i vetmi vend mjet që përdorin për të shkuar në destinacione të nevojshme. Përsa vendet e rajonit kanë të dhënat të plota përsa është numri përgjithshëm i udhëtarëve që përdorin transportin publik me autobus urban, ndër qytetas apo ndërkombëtar, vit pas viti, ende nuk kemi një statistikë të plot për këtë sektor. Transporti ndërkombëtar me autobus natyrisht përdoret më së shumti nga qytetarët me të ardhurat të ulta, pensionistët, punëtorët sezonal, të rinjt, gratë, ndaj qasja ndaj këtij shërbimi duhet të ndryshojë e duhet të ofrojë kushte e siguri. Vitet e fundit edhe licencat për transportin publik urban dhe atë ndërkombëtar të udhëtarëve me autobus kanë qenë monopole të njerëzve me pushtet, dhe i shpresoj që në përmjet këti projekt ligji, ky shërbim të ndryshoj qasja. Të dashur qytetar,
Gjarët që kanë ndodhur në vend kohët e fundit kanë prodhuar një tension të fort politik e debate të zjarta për një çështje që në fakt duhet të sillte bashkim qëndrimesh. Aferat e rënda korruptive i kanë çuar palët në skaje. Opozita, që denoncon, që ngre zërin, flet me prova e me fakte, me argumenta e dëshmi që më vonë provohen, konfirmohen nga SPAK dhe nga na tjetër, shumica, kolegët këtu që dalin në mbrojtje të këtyre abuzimeve dhe sulmojnë opozitën. Korrupsioni është një sfidë, doshta më e madhja e Shqipërisë sot, dhe është një çështje që nuk i përket ekskluzivisht vetëm opozitës. Është e kuptueshme mbështetja që ju jepni për qeverinë, me hir apo pa hir, por është absurde që qëndroni nga anën e rasteve korruptive. A mund të jeni ju dakord me atë lloj administrimi në bashkinë më të madhe në vend që u denoncua fillimisht nga opozita e sot kemi në dosje në SPAK? Unë e di, e shumica nga ju këtu jeni të shqetësuar njësoj si opinioni publik. Si ne, pushini se kupola drejtuese e qëndrës të dytë më të madhe në vend, pas qeverisë, për tenderat për vete dhe funksionon si operator në treg. Po kush është reagimi juaj? U merr një a priori në mbrojtje për gjejsin kryesor të kësaj afere, kryebashkiakun Erjon Velia, për cilin sot qytetarët janë në protest. E merrni me heshtjen tuaj, duke mos u distancuar dhe shpesh e ofroni këtë mbështetje edhe më keq, duke sulmuar atë që bëri transparencë të solli në sytë publikut të abuzim me pushtetin. Me këtë mënyrë, ju të dashur koleg, e stimuloni korrupsionin dhe i bëni dëm Shqipërisë, sepse çdo zyrtar do të ndihet i inkurajuar të bëjë të njëjtën gjë kur e di se ka partinë aty. Qëndrimi juaj do të ishte kërkimi i llogarisë, sepse ky kryebashkiak ka shkelur së pari besimin e socialistëve dhe besimin tuaj si përfaqësues që i keni dhënë mandat. Të tjerat pastaj deklaratat se kjo punë që nga thjesht e drejtësisë janë retorik, propagandë dhe justifikim i rëndom. Sepse më së pari kjo është një çështje e ushtrimit të pushtetit e modelit të instaluar në qeverisjen tuaj 11 vjeçare. Kur nuk jeni në gjendje të ngrini zërin për këtë rast, pranoni të merrni mbi kurriz koston e një kryebashkiaku, e pa imagjinueshme që të keni kurajën të kërkoni llogari për aferat në shëndetësi, e krugët, ato të incineratorëve, manipulimin e sistemit TIMS, apo ta pyesni kryeministrin tuaj se pse vëllai i tij e pranon dhe mburet se ka shoqëri me trafikantë jo të zakonshëm, por pronar të një fabrike kokaine që do të furnizonte me drogë Europën dhe Gjermaninë. Unë e kuptoj se shumë kolegë Partisë Socialiste ashtu si një pjesë e mirë e qytetarëve nuk gëzojnë liri të plot, janë në presion dhe të papërfillur prej arrogancës të një grushti njerëzis që kanë gjithë pushtetin. Ama, kjo nuk do t'i thotë i thuash të keqes, mashallah. Aferat e rënda në Bashkinë e Tiranës e në zyrat kryesore të qeverisjes bëjnë dëm njësoj socialistëve dhe demokratëve. I bëjnë dëm Shqipërisë, trajnojnë aspiratën tonë rrugën drejt antarësimit evropian. Ta e këtu, ku e të ishtë të bashkuar. Të mos pajtoheshit dhe ju, e jo të zini vendin në logore për të shkrejur armët kundër opozitës në një luftë të dalë boje tashmë. Jeni në fund të mandatit të tretë me çdo pushtet nën kontroll dhe sërisht pa kanë fajin demokratët. Të dëruar kolegë, teksa rilindja i afrohet fundit të mandatit të tretë, bashkë me shumë gjëra të tjera, ka rënë. Është bërë thërrim e modeli, mënyra kryesore e stili i këtyre 11 viteve, të fasada, propaganda, shfaqja. Pas një klipi të bukur që del në ekrane, ku kryeministri Edi Rama dhe zonja Balluku inspektoi me një kabriolet një rrugë diku në jug, del se fshihet një drejtori korruptuar, përisht ai që është në timon dhe në rast kapiteni juaj. Pas një fasade 17 milion euro në QSUT, jet një menaxhim skandaloz, ra një zjarr ka 2 muaj, e sot nuk ka shërbim urgjence për qytetarët. Pasojat janë edhe në shërbimet të tjera të spitalit, pesh i ndritat. Pas një emër të bukur, modern, 5D, jet një lakmi, babzi, në vjedhje vulgare e fondeve publike. Pas sukseseve të mëdha në polici që i shohin me titrat çdo ditë, jet ajo që tha kreu i SPAK, se nuk bashkëpunon dot pasi drejtuesi lart janë të inkriminuar. Doli tani edhe përgjegjësi i IT-s, që kishte futur duart në TIMS. Pas një duke gjasme perëndimore, thiet një kryeministër që nuk mban përgjegjësi për asnjë prej këtyre dëshmive e abuzimeve, por tipik fundues lindor sulmon opozitën. Të dashur koleg, koha e fjalëve, e shfaqjes, e propagandës ka ikur për të shtuar katërcipërisht
çdo kënd se rilindja ishte një qeverisje e keqe, e dështuar. Bani përgjegjësi, ata që kanë përgjegjësi, ngrini zërin, dhe mos u pajtoni ju që nuk keni përgjegjësi. Kjo gjë është e qartë tani në sytë e njerëzve. Qytetarët nuk do të mund të gënjehen sërish, ta do ta vrisni mendjen për strategji të reja komunikimi. Duhet të ndiqni rrugën e vetme që ju ka ngelur për të shpëtuar, aq sa mund të shpëtoni, të pranoni të vërtetën, të shtimin. Derit. Fjala për zonjën Eralda Tase, përgatitet zonja Monika Kryemadhe dhe më pas zotë Kamurno. Kryetare, dashur qytetar, të nderuar koleg, çardhjen më të madhe dua të shpreh se Republika e Shqipërisë fatkeqësisht po shef vdekjen e demokracisë për gjatë kohës që sot të jetë si periudha e saj e artë. Më vjen keq që në këtë kohë kur qytetarët tan presin parlamentit të tregojë se nuk bën pazare me demokracinë, është pikërisht ky parlament që duket sikur mbështet krimet dhe madje i mbron ato. Zonja kryetare e kuvendit duhet ta di mirë këtë gjë, pasi edhe pse ajo është vasale e pashallarit të madh që pret kokat e të vetëve për pak pushtet, supozohet që si kryetare e kuvendit i ishte asnjëse në këtë sall. Unë jam e vedishme se po flas për utopi, jam e vedishme, jo vetëm ju zonja kryetare, por askush nga grupimi juaj nuk merr dot frym pa dhën urdhër pashaj. Por nuk mund ta mohoj që si grua më vjen keq kur një grua tjetër i dorëzon pushtetin absolut një burri që vetëm ka treguar se është agresor edhe me gratë që ka në partinë. Mandati i zonjës Olta Gjaçka nuk mund dhe nuk duhet që të lihet dhe zvarritej për kaq shumë kohë, dhe pse e kuptoj se duhet kohë që të varrosë skeletet që zonja në fjalë ka krijuar për gjatë kohës së ëmbël të pushtetit që ka kaluar. Çfarë mesazhi po i jepni shqiptarëve? Apo se tani që keni pushtetin juve sfidoni çdo gjë, edhe gjykatën kushtetuese. A nuk ju vjen turp që nuk keni limite me abuzimin që i bëni çdo çështje? Imagjinoj që keni vendosur si ministre për punë të jashtme një figurë e cila ka pasur aq shumë skandale për korrupsion dhe përfitime fondesh, sa nëse do të kishte një libër Guinness të dedikuar për këtë gjë, nga ana e gjithë Partisë Socialiste mund të mbante vendin e parë. E me gjitha to, ju vazhdoni dhe embroni duke mbajtur varur kështu dhe vendimin e gjykatës kushtetuese. Keni ndalur këtë proces me vedije të plot. Madje arrini deri aty sa thoni se kjo gjykatë nuk ka të drejtë të marrë vendime, pasi Partia Socialiste e di vetë se çfarë bën. Po, e dini vetë ju, ashtu si që dini vetë se sa vjedhin drejtorët tuaj, sa vjedhin ministrat tuaj, apo dhe sa vjedhin zvëndës kryeministrat tuaj, se kryeministri juaj nuk di që në fakt fare se çfarë bëhet. Ai i cili ka një ushtrim e patronazhist të cilët me shumë mundësi din dhe se çfarë kanë ngrënë shqiptarët për darkë, nuk di se kush apo se si po vidhen sot qytetarët. Pyetje për kryeministrin tuaj dhe për ministrat tuaj të nder. Familjari i kujt duhet të jesh që të bëhesh investitor strategjik? Sa kohë duhet që të lëpijesh pushtetit që të jesh në listë për të pushtuar pronat e shqiptarëve, qofshin këto publike apo private? Dhe pyetja e fundit, nëse ja arrini që të ndiqni të gjithë shqiptarët, në sa investitor strategjik mund të ndajmë këtë vendin tonë të bekuar nga bukurit, por të mallkuar nga ju të ka në qeveri? Unë nuk shpresoj që të marrë përgjigje të sinqert nga ju, pasi një qeveri ka që babzitur sa jeni ju, nuk do jepte kur përgjigje të sinqert. Duke u këthyre të zonja Gjaçka, të cilën dua që ta uroj për punën e palodhur që ka bërë. Po po, është e vërtet që sepse nuk ka thënë kur që u lodh duke bërë punë që vërtet ju shërbejnë shqiptarve. Po ju përmend disa prej tyra. Ky tendera në lidhje me blerjen e maskave për ushtrin dhe tenderin për ushqimet për ushtrin. Mos harrojmë se vetëm tenderi për ushqimet ishte me vlerën 1.5 milion euro. Roli i saj për vjedhjen e këtyre tenderave është i pamohueshëm, por jam e bindu se është bërë në emër të tenderat për uniformat e Ministrisë së Mbrojtjes, kur fituesit qytetërisht ka marrë dhe tenderat e Ministrisë së Brendshme dhe me një goditje për rreth 80 milion dollar. Prap nuk besoj se është bërë me të keq, edhe se zonja Olta e ka pasur për të mirën e punojësve të ministrisë. Faleminderit për
tenderi tjetër ku ajo ka nisur punën si ministre për Europën dhe punët e jashtme dhe ku ka firmosur hapjen e procedurave për një tender konsulence për artim projekti për rikonstruksionin e ambienteve të jashtme të digasterit. Procedura ishte me fond limit 20 milion lek të reja. Shumë pak se vjedhjet e mëparshme, ndaj faleminderit zonja Gjashka që nuk e keni vjedhur popullin aq shumë kësaj radhe. Një tjetër tender me vlerën 156 milion lek të reja për përkthime shqip anglisht dhe anasjelltas. Edhe kësaj radhe, zonja Olta ka menduar për popullin tonë që të kuptoj dokumentet e ardhura nga jashtë dhe që ata të kuptojnë arritjet e mëdha të kësaj qeveria. Faleminderit përsëri që mendon për popullin tonë, por edhe për ata popull që jetojnë jashtë Shqipërisë. Të gjithë këto janë denoncuar më parë nga. Disa kohë më parë, Birn ka bërë një analizë pasurie të zonjës në fjalë dhe më lejoni të them se ëndra amerikane duhet të ndryshohet si term. Ta quajmë tani ëndra shqiptare. Në deklaratën e parë të dorëzuar në vitin 2010, Olta Gjashka deklaronte pas kursime prej 15.000 dollarësh rreth 1.5 milion lek, ndërsa në fund të vitit 2018 pasuria ka vlerën e 5.9 milion lekëve. Në fund të vitit 2018 pasuria e paluajshme deklarohet në vlerën e 2 milion lekëve, ndërsa pasuritë e luajshme në vlerën 3.6 milion lekëve. Në vitin 2012, Olta Gjashka deklaron blerje një automjeti me vlerën 16.400 euro dhe pagesën e një paradhënje prej 19.000 euro dhe për blerje një apartamenti, por sqaron se paradhënja është afërsisht dhe 20% e vlerës totale. Nga analiza cilësore e deklaratave të pasurisë, Birn identifikoi si flamuj të kuq detyrimet e zonjës Gjashka dhe deklarimet e paqarta për shlyerjen e tyre. Theksoj se kjo analizë është bërë nga Birn në janar të vitit 2021 dhe nuk po e citoj të plot shkrimin e tyre, pasi përmban akoma dhe më shumë detaje. Sot do të ketë arritur shumë më të mëdha, por ajo që bie në sy është se zonja në fjalë nuk ka ngrën fare as buk, se vetëm është munduar që të kushtojë kam frikë se pas punës si minë. Do na duhet që ta regjistrojmë si personë në nevojë dhe madje të marrë dhe ndihmë. Në fund të këtyre minutave, dua të bëj pyetjen e famshme shqiptare, a doni më për Belulin? Apo do vendosi që të mos pengoni më drejtsinë shqiptare? Zonja Kryemadhe, ju kërkoj ndje se kam të i kaluar unë në shpjala për zonjën Olta Gjashka, i dhash fjallën e Raldës për para se ti. Pas zonja Monika Kryemadhe. Unë nuk mund të ndjej për vetë se turpe dhe neveri që në gojë në një zonjë të rëtëtohet kua e prokurorve dhe gjyqtarve popullor në këtë salë, por edhe atyre snajperizve mediatik që gjoba shumë të majme, sigurisht i kanë shkruar, te i shkruar, te i thënë të gjitha këto që dira që nëzërë. Me gjitha të, organet e drejtësisë për këtë punë janë, dojnë drejtojuni, të drejtojnë edhe unë, për të parë se kush ka të drejtë. Tani, ti kthehemi pak çështje se me këtë do të merrem në një moment të dytë. Ju lutem tash, mos flisni nga vonë. Një kohë shumë e gjatë. Ka mundësi tash, ju lutem. Ka të drejtën e saj për të folur. Nga foltorja e tij. Përmbaje gazin të lutem. Ju lutem zoti Bardhi. Përmbaje gazin të lutem. U bë një kohë e gjatë pifje. Shpifje, je një gënjeshtar i rëndomt. Shpifje, dëgjo, shpifje, jo me dokumentat prokurisë, se nuk e ke thënë ti. Prit, shpifje, dëgjo, shpifje. Atëherë, u bë një kohë shumë e gjatë që emri im lidhet me palishmëri dhe abuzim me mandatin e deputetes. Prej kohësh tani më zhvillohet prej meje gjyqe prokurorësh dhe gjykatësish pa licencë drejtësie këtu, në ekrane dhe në portale, po me licencë lirie për të shfrenuar, për të akuzuar, për dënuar dhe qëlluar me gjithë fuqinë e urrejtjes, të mlefit, dhe thjesht bindjes verbër se ku ka një zë, pa tjetër ka një gjë, se ku ka një minister, pa tjetër ka dhe një aferë, për t'ja marë fytyrën tjetrit, për t'i nëpërkëmbur dignitetin dhe për t'i shkatruar reputacionin publik. Nuk jam përgjigjur, me thënë drejtën jam menduar,
të rrinë këtë detyr apo tiki, të vazhdoj të merë me politika apo të dorëzoj mandatin dhe të shpëtoj nga ky linçim, ku faktet janë orekse politike, provat janë interesa mediatike, gjykimet mbi të vërtetën e një individi me përgjegjësi janë paragjykime mbi ngjyrën politike të një personi publik. Jam menduar se ku kam gabuar për të mbajtur mbi kuriz gjithë këtë furi balte. Një gjë dita them me siguri, as kam ushtruar influencën time për të përfituar asgjë nga ato që janë bërë faktet kryera si përfitime, as në fakt nuk kam përfituar asgjë prej tyre, sepse janë thjesht pifje të pavërteta. Dhe sot, si për t'i vënë kapakun një tallje jetë madhe me opinionin publik, ku emri im është gjuajtur, pasuar, dribluar si top lecke, diskutohen këtu nga leckat e topit opozitës, sikur po votohet për të më mbajtur në përkëmb apo lëshuar nga këmba, ndërkohë që në fakt sot kuvendi s'ka çfarë voton fare për mua personalisht, sepse çështjen time gjykata kushtetuese e ka pasur, e ka shqyrtuar dhe me vendim e ka pushuar. Jo, sot këtu duhet të votohet për diçka krejt tjetër, që në fakt është shkalla e sovranitetit të parlamentit dhe liria e votës të çdo deputeti. Por gjithsesi, me që te ky absurditet i kthyer në një debat dhe te ky debat i kthyer në një pik trendi ditës kuvendit, u arrit për shkak të akuzave të ngritura ndaj meje, e me që vendimi i sotëm lidhet prapse prap me mandatin tim, me gjithse për mandatin tim gjykata kushtetuese është shprehur një herë, unë nuk do të komentoj për më tej për këtë dhe kolegët le të diskutojnë dhe të vendosin të lirë me vullnetin dhe me votën e tyre. Por ama nuk mund të heshtë sot për fajsin që më është dhënë nga gjykata e shkallës zero në këtë parlament, në tribunat e opozitave të shqepura në qysqi, në ekranet e akuzave të qepura me porosi dhe në portalet e gjobave të vëna me babzi. Sigurisht, më bën të flasë sot ndo një shprese të lartë përmëndurit, do të ndryshojnë mendim se sjellje jo e jo, por më detyron që të mos hesh nevoja që të dëgjohet edhe zërim. Në radhë të parë nga ata që më kanë votuar për të pasur privilegjin e kësaj foltoreje, dhe sigurisht edhe kushdo tjetër që ka interes të dëgjoj se si është tallur deri tani nga akuzatorët dhe përbalësit e mi. Të pari, askush s'do të gjej, qoftë edhe një rast të vetëm, një fjalim, një intervist, një postim, një fjali apo fjalë të dal nga goja apo dora ime, jo kundër organeve drejtësisë, po as me ndonjë pikpyetje për misionin, detyrën dhe punën e tyre. Por që në janar të vitit 2023, çështja ime u shqyrtua nga gjykata kushtetuese në themel për më shumë se 8 orë duke administruar provat dhe faktet konkrete, ato realet, jo ato gjyqeve në ekranet politike dhe mediatike, të atyre që si inkuizitorët e mesjetës, me gojët plot jargë nga preja e radhës, ndezin sharlatanët politike mediatik. Pasi shqyrtoj më shumë se 500 faqe prova materiale nga praktika gjyqësore e gjykatës kushtetuese dhe gjykatës ndërkombëtare të drejtave të njeriut, vendosi ta pushoj me vendim këtë çështje absurde. Të dyti, e gjithë kjo zallamahiku jam bërë unë mishi për top, dhe ku flitet sikur është bërë ndonjë krim i padëgjuar, në fakt ka shkak vetëm njërën prej 1000 lejet, 1500, më falni, lejet e dhëna për përdorimin e plazhit nga subjekte turistike që operojnë në bregdetin e Shqipërisë, nga Velipoja në Ksamil. Flitet për toka shtetërore të falura. Flitet për investime të bëra fal favoreve qeveritare. Flitet për statuset veçanta personale, kur në fakt e gjitha, nga fillimi deri në fund dhe pas një bisht apo zgjatim tjetër të fshet, është një leje për përdorim plazhi nga një sipërmarrje private, pjesë e cilës është edhe bashkëshorti im, i cili është sipërmarrës përpara se të bëhej deputet dhe u rikthye në jetën dhe punën e tij private, pasi u largua nga detyra e deputetit, si rezultat i faktit thjesht se u njohëm dhe u lidhëm familjarisht pikrisht në rrugën e përbashkët angazhimit politik e nuk mund të vazhdonim të dy këtë angazhim. Pra as unë, as ne,
as bashkëshorti im, as nga shteti nuk është dhënë as pak as një status ekskluziv, por tërsisht ligjor si dhjetra e dhjetra si përmarjeve të tjera, si përmarjes ku im shoqësh pjesë me një investim 100% privat dhe të mbështetur në një dokumentacion 100% transparent dhe të verifikushëm pa asnjë vështirësi nëse doni. Nuk është shkelur asnjë ligj dhe nuk është bërë asnjë paligjshmëri apo favorizim i veçantë. Unë nuk jam dhe nuk kam qenë asnjëherë dhe në asnjë rast në konflikt interesi dhe këtë nuk e them vetëm unë, por e thot logjika elementare e gjërave. E ka thënë gjykata kushtetuese në jurisprudencën e saj, e ka thënë edhe ILDKPI. Ky nuk është rasti i parë kur ngrihet një dallg balte ndaj një deputeti për konfliktin e interesit. Dhe prandaj nuk është e vështirë edhe të gjenden, të hapen dhe të lexohen vendimet e gjykatës kushtetuese për këtë temë, kur nuk ka asnjë rresht ndales për familjarët e deputetëve të merren me biznes, njësoj si çdo kush tjetër në çdo fushë sipërmarrjes. Ku çdo kush është i lirë të sprovohet. Në këtë rast, bashkëshorti im që merret me biznes që prej vitit 1991, pas 33 vjetësh, mendoi të bëjë një investim privat në jug të vendit, të financuar nga investitor privat dhe kredi bankare, jo në tokë të falur nga kryeministri siç bërtasin këta shpifës famkeq, këtu në këtë sallë apo në ekranet e televizorëve, por në trual privat të blerë në mirë besim nga ish pronar privat, si që ndodhë krejt rëndom në mira e mira shqit blerje tokash në zonat ku regjistrimi i tokës është ende i pa përfunduar për një mi arsyet që dihen. Së fundmi, si rjedhoj e kësaj të lovie, një proceset i morë i spakut ka shkuar në gjykat lidhur me këtë çështje dhe është dhënë dhe se si është dhënë ajo pronë 30 vjet më parë dhe se si është regjistruar X vjet më parë. Edhe në këtë rast, emri im është futur si derrin thes, jo nga hetuesit dhe prokurorët, të cilët janë në lirin dhe të drejtën e dhe të bëjnë detyrën e tyre derrin fund, pra punën që i takon, por nga linçusit dhe inkuizatorët që lirinë e tyre për të folur e përdorin për të shkelur me këmbë duar mbi të tjerët, duke gënjur, duke fabrikuar, duke akuzuar dhe dënuar çdo që munden, kurdo që munden, kudo që munden. Unë dhe familja ime nuk kemi përfituar asnjë qindar nga fondet publike, zero. Asnjë centimetër katror truall shtetror, zero. Asnjë lehtësi procedurale të ndryshme nga gjithë të tjerët, zero. Kjo është e vërteta. Dhe dini çfarë është përfitimi nga statusi i investitorit strategjik të asistuar, sepse nuk është as pak i barabart me atë të investitorit strategjik të ashtuquar të rritë që thoni ju. Përfitimi që në çdo rast, ligjërisht nuk i atribohet fare drejt për drejti personit bashkëshorti tim për një investim në hoteleri që kur mos u bëftë, pas gjithë kësaj balte të pamerituar që solli në jetën tonë, por kompanisë e cila në një të ardhme do të menaxhoj aktivitetin. Vetëm e drejta për tu trajtuar me prioritet për lidhjen e njërës prej 1500 kontratave të përvitshme që ras për si përfaqen e plazhit për para hotelit. Pra, a lejohet potencialisht kur të kryhet investimi, kur të lidhet kontrata që mund mos ndodhi kur, të vër apo mos vër shezlonët në plazh. Ky është diskutimi sot. Jam e bindur që gjysma e sallës me këtë interpretim ligjor është në papajtueshmëritë mandatit. Dhe e theksoj për të drejtën e plazhit për klientët e hotelit, jo të përfitimit nga plazhi pa pasur hotel fare, siç edhe ndodh ligjërisht në çdo pjesë segmentit bregdetar. Dhe jo tani, po kur të realizohet investimi që s'është realizuar, kur të lidhet kontrata me të njëjtat kushte e tarifa si gjithë tjerat, që nuk është lidhur, njësoj siç i takon nga ligji turizmit pa pasur fare status investitorit të asistuar apo status investitorit strategjik. Pra gjithë kjo zallamahi, nëse duhet apo s'duhet të vër shezlonët në plazh kur investimi të ketë përfunduar. Tani, besoj se ka gjë e dini, të paktën juristët në këtë sallë. Deti dhe plazhet janë pasuri kombëtare dhe shtetërore të pa përfitueshme nga askush dhe mundet vetëm të përdoren, ashtu siç përdoret çdo pronë publike, edhe rrugët ku ju ecni për të ardhur në punë edhe për të përfituar për familjet tuaja. Tu thuash njerëzve
që Olta Gjatshka ju mori plazhin, do të thot të talësh me ta, do të thot të talësh me statusin e deputetit, të opinionistit, të kronistit, apo edhe thjesht të homo sapiensit. E marrë me mend që duhet ketë plot nga ata që po më dëgjojnë, edhe që pas gjithë hatave, gjëmave e bëmave që kanë dëgjuar, e kanë të vështirë në mos të pamundur ta besojnë se kaq është kjo histori. Një furtunë në gotën e rakisë politike të atyre që pasi u dhenë nga pushteti, pasi vran njerëz e shkatruan prona shtetërore, zaptuan prona private e përfituan çfarë nuk përfituan, sot janë në fazën e tërbimit nga dalja e rakisë. Kaq është kjo histori, fatkeqësisht edhe fatmirësisht. Të lutem mu drejtohet siç duhet, jo zonja Eralda. Patjetër. O zoti. Zonja Bano, hapni pa. Mikrofon. Okay. Zonja Gjatshka është paradoksale. Zonja Gjatshka është paradoksale në fakt, ti thuash turp. Ti o gazni një moment. Zonja Gjatshka është paradoksale në fakt, ti thuash që është turp, ai që e denoncon vjedhjen dhe ju që vidhni nuk që nga turp. Është e turpshme. Është e turpshme tjetër që e vërteta është që të gjithë investitorit strategjik nuk ka asnjë që ka tokat e veta në jug që të jetë bërë investitor strategjik, po janë bërë ata që janë të lidhur me pushtetin. Kaq kisha unë. Faleminderit. Fjala për zonjën. Po, bardhi për procedurë, vetëm përmbaju procedurë. Faleminderit shumë zonja kryetare. Në fakt po ti përmbanin procedurës dikujt që kishte ardhur për të bërë avokatin e akuzave që i kanë ngritur SPAK-u dhe jo opozita, nuk do i kisha lënë 3 minuta më shumë nga koha e deputetëve, se nuk ka status veçantë, si rregull nuk do të ishte fare deputete. S'dyti, nuk ka asnjë pretendim jashtë atyre që ka thënë opozita që nuk janë konfirmuar nga prokuroria. Rezulton që në pronën që Edi Rama i ka dhënë bashortit të zonjës që bëri avokaten këtu, janë 11.000 metrë katror pronë publike që janë grabitur me letrat falsifikuara. Dhe pasi kanë falsifikuar letrat për 5 ditë, kanë kaluar në pronësi prona publike të bashortit dhe të zonjës. Do dalë të procedura. Po dilë pra të procedura. A do më mja për shkohën time të dalë të procedura, po do të them atë që doni ju? Së dyti zonja kryetare, nëse zonja pretendon që gjithçka ka thënë opozita nuk qëndron, se fshihet dhe nuk shkon gjykatën kushtetuese. Pse është lidhur pas patallonave të Edi Ramës dhe nuk shkon në gjykatën kushtetuese? Kaç po kërkojmë ne? Që çështja të shqyrtohet nga drejtësia. Pse fshihet nga drejtësia? Nga drejtësia zakonisht fshihen kriminalët. Nga drejtësia fshihen hajdutët. Nga drejtësia nuk fshihet dikush. Jo, nuk është procedurën që ka të vërtetën, zoti Bardhi, ka të drejtën e fjalës. Jo. Jo, mbaroj. Ju lutem, zonja Haçka, nuk ju përmendi njëri juve. Për procedurë, po, qoftë se flisnim për procedurën, do ju heq fjalën. Zonja kryetare, për procedurë do flas. Është e dyta herë, edhe në rast në herën e kaluar, edhe sot u përdorën fjalë të pahishme në këtë parlament. Në rastin e parë, ministri i drejtësisë akuzoi hyu një deputet me fjalën shpirtëzi. Dhe sot një deputete, zonjë, qoftë dhe në ditë vështirë, si që është zonja Gjatshka, i thot kolegeve të veta të opozitës, to palecke. Unë kërkoj nga këshilli i etikës, komisioni i etikës, ti marë parasysh edhe këto dy shpreje të thënë në të dyja rastet. Dhe kam një vrejtje të vogël për zonjën Gjatshka. Në fakt, zonja Gjatshka, mandati ju e është hequr, për këta ju sjellin ju e rrotull, për të justifikuar dhe mekse po bëjmë punën e tyre. Në fakt, kështu është kur e fillon me mjaft, zonja Gjatshka, edhe vjen rrotë dhe të thatë thonë akoma nuk është mjaft. Faleminderit. Replika zonja Gjatshka, të është i replikë se përmëndët një që tërë. Tani, replike dhe procedurë, nuk besoj se jemi mbledhur këtu për të shqyrtuar shpifjet edhe akuzat e pavërteta që hidhen në adrestime.
E para, kryeministri nuk shpërndan prona. E dyta, si lido që e nje sa do pak qërëve në Shqipë, e di që AMTP-t, vendimet e kthim kompensimit pronave, vendimet e gjykatave, vendosen mbi një hartë e cila nuk është e regjistruar si shtetërore, zoti Bardhi. Sepse, po pa tjetër që i di këto gjëra, pa tjetër, kështu është kur nuk i di edhe i akuzon gjëra, akuzon njerëzit për gjëra nuk kanë ndodhur. Sepse në vënd, në rast se, shteti do të shpronsonte si në vitin 1946, nuk do të ishim këtu ku jemi sot. Pra ndaj në zonat pa menaxhuara, zoti Bardhi, kështu në të tillë hartë ajornohen pronat e njerëzve, të cilat i kanë me AMTP, i kanë me vendime gjykatash, i kanë me kthim kompensim pronash, edhe me gjitha format e tjera. Dhe vetëm basi ajornohen si përfaqet edhe hartat e këtyre vëndeve të pamenaxhuara, si që është edhe Himara, vetëm atë regjistrohet prona shtetë. Pra ndaj mos abuzo, mos gënje, mos shpif, nuk është ndignitetin tënë se je dhe jurist, dhe jam e bindur ti këto gjëra i di më mirë se unë, por ke ardhur këtu me ngjyrat e partisë tënde politike, ke ardhur këtu me interesat e vogla të ditës për të bërë inkuizitorin e madh. Nuk të shkon, nuk është ndignitetin tënd. Zoti, po s'ka replik bi replik. Zonja, po zonja Gjaç ka bëri replik. Ju tash i doni të bëri replik? Jo, s'ka replik bi replik, e dini. Zoti Sula, për procedurë kërkoni fjalë. Po nuk ka replik bi replik, o zoti Bardhi. Jo, se mori për procedurë, mori fjallën për replik. Vetëm 2 minuta kohë i dham për replik. Jo, s'ka replik mbi replik. Po nuk ka replik mbi replik. Jo, nuk ka replik mbi replik. E mori fjallën për replik. Zonja Gjaçka. Zoti Sula ka radhën. Paroj. Të lutem, zonja Gjaçka mori fjalën për replikë. Po pra, mirë, kërkoj fjallën për procedurë, që ta marrësh për procedurë. Jo, për replik nuk e merë do, se nuk ka replik mbi replik. Shikone, kuptoj që ju të gjithë jeni shëndru në qesharak, sepse nga halli malë që u ka zënë, se nuk e doni të adorzoni një deputete për para drejtësisë, nuk dini asë që bëni, asë që farflisni. E nderuar zonjë, askush as ka shpifur, as ka gënyer. Ne kemi bërë një mocion bazuar në kushtetut dhe në ligj. A mund na japësh, po kam shkuar në gjukat kushtetuse, dhe gjukata kushtetuse na ka thënë të gjithve, Olta Gjaçkën duhet ta dorëzoni pranë gjukatës kushtetuse. Dhe ne këto po themi, juve zonjë, sa ko besoni në drejtësin tuaj, a mund na thoni pse fshieni pas votës Edi Ramës? Hajde shkojmë në gjukatë kushtetuse, ju keni një platformë të mbroni të drejtën tuaj, ne kemi një platformë që ju të na akuzoni për shpifje dhe ta vendosë gjukata kushtetuse. Pse fshieni ju nga drejtësia? Ju që keni luftuar kaq shumë për reformën drejtësi, ju që keni dashur kaq shumë reformimin e gjukatës kushtetuse, pse keni frikë të shkojmë gjukatë kushtetuse? E ka thënë gjukata kushtetuse, e bardha, e zeza në të bardhë. Mandatin dhe papajtushmërinë e mandatit e shqyrton vetëm gjukata kushtetuse. Kaq po kërkojmë ne. Ne as nuk fusim. E shikon si gënjen ti? Ti gënjen nga frika, zonjë. Ti gënjen sepse nuk donë që gjukata kushtetuse të shqyrtoj papajtushmërinë e mandatit tënd, sepse e di që mandatin e ke antikushtetues, e ketë palishëm. Por ditën që ky kuvend
për hatrin tënd, edhe të bashortit tënd, investitor strategjik, gris vendimet e gjykatës kushtetuese dhe i hell në kosh, t'jeni të sigur që ky nuk është më kuvendi i Republikës Shqipërisë, ky është katundi personal i Edi Ramës, Olsi Ramës, Artan Gaçit dhe Olta Gjaçkës. Zoti Sula, vetëm ju lutem procedurës, mos ju vej keq kur ndërpres fjalën. Por vetëm referoju procedurës. Për procedurë? Po pra, kërkove për procedurë fjalën. Për procedurë? Po pra, edhe unë. A më lëri këto tash se nuk të shkojnë një goxha burr tash i bën si. Qetëso, se për ty e kam procedurën. Aktor filmash aty. Për ty e kam se respekto procedurën. Tash do i bukur. Zonja kryetare. Zonja kryetare nderuar. Kemi një ekran këtu përpara. Komisioni Etikës mbaroi. Lutem të mbaroj, lutem. Thot. Projekt ligj për aderimin e Republikës së Shqipërisë në protokollin e marrëveshjes mbi transportin ndërkombëtar të rastit të udhëtarëve me autobus, marrëveshja interbus. Unë nuk di që autobusi kalon ke rëra detit jon. Nuk di që kalon autobusi aty. Tregoj edhe zonjës Bano që foli me para. Lutem, për këtë çështje. Nuk më intereson mo, emri. Po. Më intereson ti je aty. Për sa kohë ti e shkel procedurën, nuk respekton rregulloren. Kjo është turpse, s'është se sot, vetë kam të them tjetër. Dakor. Më lutem, jam pas më ndërprit më fjalën tim le minuta, kush je ti? Pikëre je ti për atë. Atë shizo turp. Të lutem, zonjë kryetare. Bëhem serioze, kam respektuar gjithmonë dhe kam respekt si person, të kam thonë. Po si kryetare kuvendi është shumë për dyshuruar. Sinqerisht. Dalin këtu, unë nuk kam dalë herë kur, kam parlamentin nga 2005, të dalë të flasë për tem tjetër. Tu fit për autobusin, ti del për pronat e Himares. Ai po çfarë do ku kemi arritur? E kuptuar ku jemi? Tani, me që kishe merakun ti për punën e procedurës gjykatë kështetuese, dy fjalë. Të lutem. Nuk e thot as opozita, as dashura, as gazet bardhë as seri. E thot kryetaria e gjykatës kështetuese, madje në Washington, ke zëri Amerikës sot. Nuk mund ta konceptoj në një shtet demokratik, në një shtet ligjor që vendimi i gjykatës kushtetuese ta marrë kryetaria e kuvendit në sertar, një vit të tre muaj. Dakor, tash nuk kam asgjë personale për njerin. Kush rregulloria tash? Kush e rregulloria? Kush rregulloria ke fjala juaj? Çfarë procedure po flisni? Një herë që lën çdo njeri që dalë të asaj të parë. Atëherë ti asaj të parë. Dhe dyta ti zonja kryetare, ju zonja kryetare, keni shkelur rregulloren, kushtetutën dhe çdo ligj i këtij vendi që mani një vendim gjykatë kushtetuese, dakor, vendimi i gjykatës kushtetuese është kushtetuta. Dakor. Nuk rrit dot sertarin ta se do ti edhe unë. Zoti Xhaferaj. Pastaj ju lutem mos bëjt të njëjtën vretje edhe juve zoti Xhaferaj. Sonja kryetare, faleminderit. Unë ndoqja me kujdes Sonjën Gjaçka. Ju lutem procedurën. Thjesht procedurë, të lutem. E kuptoj pozitën e saj të vështirë, tash ndoqja me kujdes, po nuk ka kurfar justifikimi fjalori përdori në adresë të opozitës si të tërë. Nuk kam ndërmend të flas edhe në këtë procedurë të shkurtër, as në rolin e prokurorisë, as në rolin e antarit gjykatës kushtetuese, po si deputet i opozitës i them që rasti i saj është shumë flagrant. Ligji për investimet strategjike është përdorur si instrument për të përfituar familjarët e saj. Kaq e thjeshtë është historia dhe këtë nuk ka opozitë që nuk e kërkon. Faleminderit. Zonja, po zoti Sheaj. Ju lutem zoti Sheaj procedurës. Kjo çështja, kjo përplasja këtu Dalloj një kohë, një rrugë. Ka mundësi tani të dëgjojmë zotin Sheaj që do flasi për procedurë dhe ju lutem zotin Sheaj, mos ja ndërpres fjallën. Po, tani, kjo shfaqja këtu është realisht e neveritshme. E vërteta është që mandati Gjaçkës shpëtoi në gjykatën kushtetuese, sepse grupi i atërshëm i Lulzim Bashës për një kërkesë për ta rikthyer në parlament. Edhe është bërë me qëllim për ta shpëtuar Olta Gjaçkën. Dhe kjo përplasja tani është qesharake dhe tallje. Olta Gjaçka ka vjedhur, duhet ta kishte humbur mandatin. Ndërpres fjalën. Por loja dhe jo, nuk ta ndërpresësh. Po patjetër ta ndërpres fjalën. Zonja Kryemadhi, fjala për ju.
Zonja Kryemadhi, fjala për ju. O, zonja Kryemadhi, ju lutem. Në fakt, më vjen shumë keq, si grua që ne gratë nga njëherë bëhemi mish për top për burat, po karma is a bitch, Olta. Dhe ç'të mbjellim do të korrim. Sot, pas 34 vitesh, ne gjendemi akoma në një status quo të një regjimi hibrid politik. Gjysëm demokratik, ku vazhdojmë të jemi jo vetëm në një ekonomi informale, por jemi edhe në një politik informale. Demokratizimi nuk ka më ritme për kundrazi, po kthehet mbrapa, e cila është në një gjendje politike të sëmur në këndvështrimin tim. Dikur krahasoheshi me Armeninë, Bosnjën, Malin e Zi, për shkak të deficiencave që kishim në demokraci, por sot ato na kanë lënë mbrapa dhe kanë ecur shumë më përpara se ne. Dhe ne nga një vend hibrid, tashmë po shkojmë drejt një vendi autoritar, ku kemi zgjedhje jo demokratike, kemi struktura gjysmë demokratike, të cilat nuk thonë gjë tjetër, vetëm në ndërtimin e një sistemi autoritar. Mungesa e sundimit të ligjit, një sistem qeverisës ku legislativi, ekzekutivi dhe gjyqësori nuk funksionojnë në mënyrë të pavarur, por përkundrazi me regji. Ku për hirë së vërtetës dhe kolegja jonë Olta Gjaçka, sot është pjesë e regjisë. Sepse, i nevojitet majorancës, ushqim për opinionin publik, që të largohet vëmendja, nga inceneratorët, nga fondet e i partit, nga shumë projekte të tjera të cilat nuk janë pjesë të dukshme për qytetarët, nga pastrimi i parave e të tjera me radhë. Ju rikujtoj kolegun Fatmir Xhafa para disa vitesh për videon që ju dha Gjulzim Bashës për të larguar ministrin e brendshëm të asaj kohe, sepse bënte hije qeverisë. Ju kujtoj televizionet kombëtare të cilat paguhen me paratë e inceneratorëve, me borderot të parë dhe me borderot të dytë, me blerje dhe shitje të bizneseve, të pronarëve të televizioneve, të cilët ngrejnë tuj në gotë për njerëz të cilët janë kundër e Erjon Veliaj dhe për të hapur procese shantazhuese midis vetë grupimit që kanë me njëri tjetrin. Me një korrupsion galopant të një shoqërie në cilën e jetojmë, normal, me një shoqëri civile të dobët për të mos qenë të kapur, do të kemi problem për të ardhur sot në këtë që jemi. Elitat e shoshkuarës dhe të së ardhmes, më thënë të drejtën, të cilat nuk mund të shmangë dot veten time, edhe për atë periudhë kohë në cilën kam kaluar, vazhdojmë të jemi informal edhe në punën që bëjmë. Sepse vazhdojmë të kemi një politikë informale. Edhe sot, ajo çfarë ne shpërndajmë sot, ne nuk kemi një vizion të qartë për të rinjtë. Ne nuk kemi një vizion të qartë për shpopullimin. Ne nuk kemi një vizion të qartë cila do të jetë ekonomia shqiptare në të ardhmen për këtë vend të vogël që kemi, si do të zhvillojmë ekonominë, si do të kthejmë të rinjtë shqiptarë në Shqipëri që tonë, në kushtet e zhvillimit të një situate ekonomike edhe teknologjike, sepse do të ketë me qindra dhe mira profesione të cilat nuk do të ekzistojnë më, për shkak të inteligjencës artificiale, ku sistemi ynë arsimor
për hir të vërtetës, është shumë i prapambetur në kushtet e tregut të punës, por edhe në kushtet e tregut të zhvillimit të ekonomisë rajonale. Rinia jon ka humbur vrullin dhe është mjaft skeptike për të ardhmen. Sot është e vështirë të gjesh të rinj që duan të përfshihen në politikë. Edhe nëse duam të krijojmë një elitë të re politike, sot ne nuk kemi gjë tjetër. Kemi të rinj që duan të bëhen prokuror, sepse përveç se kanë pagesa, mund të përdorin pozicionin e tyre për shantazh. Kemi të rinj që duan të bëhen gjyqtar, të cilët do të jenë ata që do të marrin dhe do të vendosin fatet e të tjerëve pa dinjitet dhe pa integritet. Kemi të rinj që duan të bëhen ministra. Mu s'kam drejt flas, faktikisht se forca ime politike ka bërë gjithmonë ministra të rinj, të cilët kanë frikë ose nuk duan të marrin përgjegjësi personale, por duan të marrin kolektive, dhe të gjitha kështu me radhë. Ajo që unë dua të theksoj, dhe që është sot një nga problemet e mëdhaja që ne kemi, është që ne me fasadë dhe projekt ligje, fotografi dhe fjalë, kemi numër njësha. Nuk na e kalon njëri. Dhe për këtë ka merit kryeministri, nuk ja mohojmë dot, sepse përveç se është gastori numër një dhe entertainment që ju krijon të gjithë të huajve, dhe kur vinë në Shqipëri, vinë për të kaluar sa orë të këndshme pushimi, apo relaksimi, në drejtimin tjetër, ne kemi problemet të tjera shumë të mdhaja. Është qesharake kur të gjonë që 70% e institucionëve shqiptare përgjigjen me ndërhyrjen e komisionerit. Unë mund të kemë bëzuar disa shkresa për kryetarën e bashkisë Rion Veliaj në lidhje me inceneratorët dhe kam zero përgjigje prej ti. Dhe në fakt, asë një kërkes informacioni nuk shkyër të pun, asë në kuvënd, edhe pse është bërë shkyër. Mendoni, kur nuk i kthejmë përgjigje deputetit, do t'ju kthejmë përgjigje qytetarve. Të nderuar kolegë, projekt ligji për autobuzët është gjë shumë e mirë, sepse faktikisht Shqipëria do t'jetë një vend atraktiv për turizmin, për të parë se si pastrojnë parat, për të parë se si një vend që aspiron për integrimin evropian hyn në një vend autoritar, dhe është një që është shumë e mirë, për cilën edhe ekonomia shqiptare ka, por një nga problemet të mëdhaja që ka turizmi në shqiptar sot, është kush do punoj. Sepse nuk ka më të rinj, të reja, që të punoj. Por problemi më i madh do tjetë që të gjitha këto gradacelat e mëdhaja nga 60 kate, do të ngelen bosh, sepse nuk ka birë nëne që t'i blej, sepse të gjithë hikin dhe nuk duhen të kthehen më. Faleminderit. Fjala për zotin Flamur Noka. Nuk është. Fjala për zotin Lefter Gështenja. Përgatitet Tina Zhupa, që njoftojmë përpara mos. Faleminderit. Nderuar qytetarë shqiptar, motra dhe vëllezër. Marrëveshja për cilën ne diskutojmë sot, Interbus për transportin ndërkombëtar të udhëtarëve, është një marrëveshje ndërkombëtare e cila për mua është e vonuar, gjithsesi është një marrëveshje që duhet të mbështetet, duhet të votuar. Ajo që do të thosha, prej më shumë se 2 vitesh në këtë parlament, kam zgjedhur të flas për hallet dhe problemet e qytetarëve që unë përfaqësoj. Jam munduar që zërin tim në këtë parlament ta ngrej për gjendjen e shqiptarëve thjesht. Gjatë kësaj kohe kam qenë në bimësi në qargun që përfaqësoj në qargun e Elbasanit, konkretisht në Elbasan pranë Zeli Brasht. Duhet t'ju informoj për të disatën herë se situata në zonat rurale nuk është vetëm e mirëshme, por është katastrofë. Me keqardhje them pasi është trishtuese. Popullimi i vendit tashmë është një realitet i hidhur, tashmë i pranuar edhe nga ju, përfaqësues të majorancës. Për 2 vjet kam shkelur dhe kam prekur nga afër problematikat e shumta që kanë të gjitha fshatrat e qarkut të Elbasanit, të cilën ndodhen në një situatë mjerueshme. Sot në këtë qark, fal natyrës mrekullueshme, ka fshatra të gjelbruar, por fal kësaj keqeverisje ata janë të bratisur.
dhe të rënuara. Kjo qeveri, besoj gjithë kujtohet para disa vitesh, ka shpallur 100 fshatra turistik. Konkretisht, rejonit ju referohen për qargun Elbasanit, Shushic, qatë fantastik, Gjinari, po ashtu, Tërmenji, po ashtu, Teferani, po ashtu, Totira, po ashtu, Pajova, po, Tebleva, po, Darda, po, Rajca Skënderbej, po. Të nderuar përfaqësues mazhorancës, më thoni në cilin nga këto fshatra turistik, kjo mazhorancë ka investuar për përmirësimin e infrastrukturës apo të zona urbane dhe reinvestimin në këtë drejtim. Mjafton të i referohem konkretisht për studës, ku pretendohet që do të jetë një fshat turistik, sot edhe pse shumë afër Fushtudës e Blevës janë burimet e ujit, sot ky fshat nuk ka ujit pishëm, ka infrastrukturë, mungesa investime është dastër. Popullimi i vendit në mënyrë veçantë, i fshatra është një fenomen mbarkombëtar. Besoj që është një ndjesie keqe, individuale dhe familjare për secilin prej nesh. Peshherë them me drejtë, që ikin pasi nuk shohin asnjë mundësi për qëndruar dhe jetuar në fshat këta njerëz. Mungesa investime në infrastrukturë rrugore, ujësielca, në furnizim me energji, në kanale vadice, në shkolla, në shëndetësi, apo mungesa e mbështetjes financiare, bëri që këto banorë të ikin e të mos e kthejnë në kokën pas. Pyetja ime që e kam bërë disa herë, po do ta përsërisë. Për ju përfaqësues qeverisë është, ku po e çoni këtë vend? Pasi shqiptarët po largohen. Tashmë është bërë e modës që të rinjt, apo mbushin 14 vjeç, largohen drejt Francës, apo drejt vendeve tjera europiane për të fituar nga leje qëndrimit në këto vende. A ju shqetëson? A ju shqetëson ju përfaqësues të mazhorancës ky fakt? Jesi mendoj që qeveritë duhet të kthejnë sytë dhe kujdesin nga njerëzit duan të rikthehen në fshat. Unë ua them me bindje se shumica e fshatra në qargun e Elbasanit pothuajse janë duke ushuar, duke braktisur. Sot në fshat nuk ka më rini, por ka vetëm pleqëri. Sot nuk ka asnjë strategji të qartë për 11 vitesh qeverisje nga kjo mazhorancë për zhvillimin e zonës rurale. Një plan të qartë me politika nxitëse që secili të ketë mundësi të ndërtojë apo rindërtojë shtëpitë e tij në fshat. A mundet kjo? Patjetër që po. Një mënyrë shumë e thjeshtë do të ishte kreditimi me zero interes i këtyre njerëzve që kanë vullnet dhe dëshirë të rikthehen në trojet e tyre. Si fillim do të ishte asfaltimi i rrugëve të gjitha akseve, ku edhe një kolegu im i mazhorancës para një viti në Mosgaboj ka thënë, hidhja e akseve kombëtare me ish njësit me ish komunat apo njësit administrative, do të ishte hapi i parë. Bërja të gjitha rrugëve të kalueshme, rrugëve rurale, që bërë me çakullim deri në nivel stabilizanti dhe mirëmbajtja e tyre, do të ishte një kusht për bashkitë. E kam thënë dhe do ta përsëris që rruga që ka zgjedhur kjo qeveri, kjo mazhorancë është rruga e gabuar, pasi ajo ka zgjedhur më mirë të menaxhoj apo të blej votat e qytetarëve sesa të ndihmoj ato në mënyrë të përheshme me projekte për zhvillimin e zonës rurale. Popullimi i vendit, të nderuar koleg, është kriza më e madhe sot që ka pllakosur Shqipërinë. Unë jam besimplot se gjendja do të ndryshojë. Unë shpresoj dhe besoj fort se shqiptarët kanë kurajën të ngrihen kundër kësaj keqe për një të ardhme më të mirë. Zoti na ndihmoft, Zoti e ndihmoft Shqipërinë dhe shqiptarët. Faleminderit. Fjala për zonjën Nina Zhupa, përgatitet zonja Flutura Açka. Po, për më fal, ndjes, për ka kërkuar fjalën zëvendës kryet. Me qënë se pyeti para folësi, qëfar mendon qeveria apo majoranca për të ardhmen, për investimet dhe gjithçka tjetër. Unë jam shumë e sigurt që Zoti Gështenja është një deputet që informohet për gjithçka e bën qeveria dhe gjithçka planifikon majoranca për të ardhmen. I referohet rrugëve rurale që ka pasur mundësinë dhe vetë kontribojnë këtë fushë, por nuk ja ka dalë dhe nuk ka mundur. Ndërkohë që unë po i bëj me dije atij, kështu që dhe ai pastaj me radhën e tij mund t'ia shpreh këtë komunitetit kur e viziton, që Fondi Shqiptar i Zhvillimit, për të mos ju referuar thjesht bashkive që bëjnë detyrën e tyre dhe sigurisht me të gjithë problematikat që pushteti vendor ka, pasi të gjithë këtu e njohim se si është çështja mbledhja e taksave,
a funksionon në të gjitha bashkitë njësoj, por unë po i referohem asaj që bën qeveria, pra që ka të bëj me iniciativat e fondit shqiptar të zhvillimit dhe të gjithë programeve të zhvillimit rural që ky fond ka. Referohuni të gjithë plan buxhetit dhe buxhetit të kaluar për 2024-ën të fondit shqiptar të zhvillimit dhe do të shikoni që është ngritur një institucion i brëndshëm i këtij fondi që ka të bëjë me ndërtimin e rrugëve rurale, të cilat nuk plotësojnë kushtet për të qenë rrugë rurale me investim të parametrave të kategorive C apo të kategorive të rrugëve rurale. Për këtë do të zhvillohet një projekt i tërë që quhen Rrugët e Bardha. Rrugët e Bardha do të jenë ato që do të mbulojnë të gjitha nevojat territoriale për rrugë të cilat lidhin njësitë administrative. Dhe ju për këtë jeni të informuar. Megjithatë, dilni këtu dhe vazhdoni të bëni këto pyetje çfarë mendon qeveria. Unë nuk mendoj që infrastruktura rrugore shqiptare ka qenë ndonjëherë në nivelet që është sot. Për sa i përket të gjithë investimeve që vijnë tek autostradat e kategorisë A dhe deri tek rrugët rurale që po ju them edhe ato të cilat nuk plotësojnë kushtet për shkak të çatrave, të cilat duhet lidhen dhe nuk ka banor për të justifikuar një investim të mirëfillt, do të përfshihen në projektin e rrugëve të bardha për të mos lënë asnjë skaj të Shqipërisë të pa aksesueshëm. Jo për sa i përket kësaj pyetje. Për sa i përket çështjes së emigrimit, i dashur koleg, nuk është arritje e opozitës që dali këtu të identifikojë nëse ka lëvizje demografike. Kjo është çështje shqiptarëve. Nuk është as e lidhur me qeverinë, siç e thoni ju, pavarësisht se e dini shumë mirë. Ka një lëvizje demografike ndërkombëtare, mbarbotërore, post-pandemike, dhe merrni dhe lexoni se si po lëvizin flukset e profesioneve të ndryshme nga Italia, mjekët drejt Amerikës, apo nga vendet të tjera drejt Gjermanisë, kështu po ndodhe dhe këto momente në Shqipëri. Është shqetësuese, patjetër është shqetësuese dhe dajnë kemi hapur një debat të gjërë publik, duke diskutuar me grupet e interesit se cilat incentiva duhen aplikuar për të mbajtur këta njerëz këtu. Dhe ju jeni ndjeni që qeveria shqiptare e ka aplikuar vitin e kaluar dhe do të vazhdoj dhe gjatë këti viti që të ofroj kredit e buta për një sër profesiones, si që janë policët, ushtarakët, infermierët, mësuesit, madje edhe veterinerët. Kështu që unë e kuptoj që ti do bësh punën tënde, e kuptoj që do dalësh të bësh demagogji, ashtu si që mendon ti, por nuk mundet të bëni sikur nuk keni dëgjuar dhe nuk e dini se çfarë po bën qeveria në zonat veriore sot që flasim, çfarë po bën qeveria në zonat verilindore apo edhe në zonat jugore siç është Konispoli dhe vende të tjera ku padyshim për ne është e rëndësishme fuqia punëtore. Se si do të zgjidhet çështja e turizmit ashtu siç e zgjidhin fqinjët tan në Greqi, ashtu siç e zgjidhin turqit, të cilët janë një nga industritë më të fuqishme të turizmit, edhe ne po ngrem kapacitetet tona, po ngrem shkollat profesionale, pa tjetër do të lejohet edhe hyrja e punonjësve të huaj, si që bën e gjithë Europa dhe si që bën gjithë bota. Kështu që juve nuk mund dilni këtu dhe të thoni çfarë qëndrimi ka qeveria. Ky është qëndrimi i qeverisë, por nuk është qëndrim ky. Ky është plan, është program zhvillues. Dhe se si e zhvillojmë në vendin, flasim vetë shifrat e rritjes ekonomike, të konsolidimit financiar të këtij vendi, të cilin ju e dini shumë mirë se si e morëm në 2013-ën dhe se si është sot. Kështu që këto pyetjet retorike që dilni dhe i bëni këtu, vazhdoni t'i bëni, por mos bëni sikur nuk e dini se si është e vërteta. A për zonjën Ina Zhupa, gatitet zonja Flutura Açka. Faleminderit, kryetare. Sot në fakt në rendin e ditës ka shumë çështje për cila do të ishte e udhës që të kishte diskutim, dhe që të gjithë anëtarët e parlamentit, nga opozita dhe nga majoranca të flisni. Siç ishte raporti i Këshillit Integrimit, siç është mandati i zonjës Gjaçka,
apo si që është Komisioni për Persekutimin e Medias. Të gjitha këto çështje, në fakt janë çështje që i keni vendosur pa diskutime, pa debate, kur në fakt janë çështje themelore për cilat trajton ky kuvend sot. Marrveshjet në planin politik nuk janë betejë as të opozitës, as betejë që lidhen me interesin publik, sepse parimisht marrveshjet kanë qenë gjithmonë diskutime ku palët kanë gjetur një konsensus. Sot, ky parlament ka përballë një majorancë që për herë të parë ka pranuar me zë dhe figurë, ndryshe nga çdo ishte ish kryetari i grupit Taulan Balla, që ju nuk komentoni vendimet e gjykatës dhe vetëm i zbatoni ato, sot kemi të kundërtën. Ju i keni komentuar gjatë e gjërë vendimet e gjykatës kushtetuese në konferencën e kryetarëve, i keni komentuar më pas në këshillin e mandateve, dhe vini këtu që mos t'i zbatoni vendimet e gjykatës kushtetuese. Për herë të parë, ju vendosni që të bëheni mburoj dhe ndaj vendimeve që do të marri gjykata kushtetuese. E keni provuar me vendime të cilat ishin të prokurorisë, i bët mburojnë në atë ko Sajmir Tahirit, por nuk e mbrojtët do të gjatë, e mbrojtët në mënyrë të përkoshme. Sot mos u bëni mburoj e Olta Gjaçkës që më pas të jeni detyruar të mblidheni për t'i hequr mandatin Olta Gjaçkës. Sepse për atë pronë, të Olta Gjaçkës sot është në burg Jorgo Goro, dhe nuk mund të thoni që nuk ka çështje, dhe nuk ka çështje penale. Nuk jeni as ju, as ne që e vendosin për mandatin e Olta Gjaçkës. Ne kemi qëndrimin ton, ju keni qëndrimin tuaj politik. Por aman kemi detyrimin të zbatojmë vendimin e gjykatës kushtetuese për t'ia dërguar asaj dhe t'a vendosi ajo, nëse i takon t'a mbaj zonja Gjaçka mandatin, apo duhet t'a dorëzoj se në fakt ka përfituar nga shteti. Në konflikt pastër interesi duke qënë ministre, dhe duke marrë pjesë në ato mbledhje ku jepej vetes saj statusi investitore strategjike pas shortit saj përkatësisht. Pra një standard i ri, që në fakt duhet ishte një standard që një majorancë nuk duhet ta përkrante të kur. Gjykata kushtetuese flet, merë vendim, thot ju duhet na i përcjellin neve, dhe ne atë duhet bëjmë sot. Ta përcjellim në gjykatën kushtetuese, me dy raportet, me raportin tuaj dhe me raportin ton, dhe gjykata kushtetuese më pas që vendosë për mandatin. Ne nuk vendosim dot për njëri tjetrin, për mandatet tona, apo të kolegve tan, apo të kundërshtarve tan. E vendosë vetëm gjykata kushtetuese e Republikës Shqipërisë. Folët gjatë e gjërë për Bashkimin Europian, edhe folët gjatë e gjërë edhe për çështjen e dërhyrjes influencave të huaja në Shqipëri. Dhe e përdorët këtë sebeb, e përdoret një problem real për të krijuar zgjidhje artificiale. Ju sot praktikisht doni të kaloni me një projekt vendim, një komision i cili do të bëj survejimin, përgjimin, auditimin e medias në Shqipëri. Ndërkohë që pushtetet në këtë vend janë të ndara, ne jemi pushteti legjislativ dhe pushteti i katërt, pushteti i medias, nuk mund të jetë kursesi në varësin tonë. Për ajë sa në takon brënda ligjit, ne kemi Komisionin e Medias. Dhe për ajë sa në takon brënda ligjit, ne mund të mbikëqyrim në përmjet amas dhe në përmjet instrumentave tjera. Por ne kursesi nuk mund të kryojmë një zgjidhje, që nuk është zgjidhje si që kanë parametrat e vendeve perëndimore apo parametrat amerikane, por është thjesht një metodë enveriste në fakt për të futur ligjin e spionazhit, ligjin e agitacion propagandës dhe vijan në fakt emrin komisionit, komisioni 55, në kujtim të nenit 55 për agitacion dhe propagandë. Se çfarë tagra ka një deputet që të marri në referencë median, unë nuk e di. Se çfarë kompetenca ka një deputet që të marri në referencë, se çfarë boton të sakt apo të pasakt media, unë prap këtë nuk e di, se nuk ekziston një gjë e tillë. Në Bashkimin Europian
Zgjidhjet janë nëpërmjet shoqatave të gazetarëve. Zgjidhjet janë nëpërmjet shoqërisë civile. Zgjidhjet janë nëpërmjet asaj që quhet forcimi i qytetarëve, që qytetarët vetë të identifikojnë dhe të sinjalizojnë lajmet e rreme në agjensitë përkatëse. Zgjidhjet në Bashkimin Evropian janë zgjidhje nga poshtë lart. Nuk janë zgjidhje nga lart poshtë, ku ju vendosni diktatin këtu mbi median. E një problem kaq i madh. Besoj se e mendoni që është problem një vjeçar. Aq sa ju duhet ju për zgjedhje. Vendosni një komision ad hoc, pa e diskutuar me opozitën, pa e dakordsuar me opozitën, pa e konsultuar me media, pa e konsultuar me shoqërinë civile, pa e konsultuar me organizatat që merren me mbrojtjen e gazetarëve, vetëm me antarësinë tuaj dhe vini këtu dhe e sillni me urgjencë thuati se është një problem akut që doli sot dhe Shqipëria është shumë e riskuar. Ndërkohë që në raportin e Freedom House nuk ishte fare ky një nga problemet që kishte media në Shqipëri. Po të ishte ky problem akut i medias në Shqipëri, patjetër që do të ishte i referuar dhe në raportin e Freedom House. Dhe do të thoshte influencat dhe ndikimet nga të huajt. Përkundrazi, tha ndikimet dhe influenca nga qeveria, subvencionet që marrin mediat nga qeveria, bizneset që janë të lidhura me qeverinë. Këtë tha Freedom House. Këtë doni të adresoni ju. Ju doni që ato pak media, ato portale, ato media online që ju sot nuk i monitoroni dot, ti kapni ti monitoroni në mjetë këti komisioni, me dhe me ky komision do të zgjidhi një problem fakt global me një zgjidhje që nuk është fare globale dhe perëndimore. Ky parlament nuk mundet sot dhe të ndërtoj një komision me funksion zgjedhjet e vitit 2025. Një komision me funksion kontrolimin e informacionit për zgjedhjet e vitit 2025. Një komision me funksion propagandën gati, kasetat e gatshme për vitin 2025. Që në fakt, kjo ishte një nga problemet që thoshte Freedom House. Se si gazetarët që bëjnë pyetje kritike ndaj kryeministrit ndalohen të marrin pjesë në konferencat e radhës kryeministrit. Se si çohen kaseta gati dhe çohen linqet we transfer gati me kronikat që duhet transmetohen mediat. Dhe për këtë nuk shqetësohemi, për këtë nuk ngrihemi as mbi palët as së gjithë palët. Por doni të ngrihni një komision i cili në fakt bën vetëm përgjimin e medias vetëm me një qëllim, për ta kontrolluar atë. Nuk është ngritur asnjëherë, as në udhëzimet e Bashkimit Evropian, as në metodat që ka Bashkimi Evropian, se si të ngrihet një komision i njëanshëm që të kontrollojë mediat. Dhe po të ishte kjo metodë e mirë, patjetër do ta kishte bërë Gjermania, Franca, vendet e Bashkimit Evropian, do kishin ngritur gjithë ndaj komision me deputetë që këta tani të zgjidhin gjithë influencën e huaj, se si do t'i vërtetoni ju, unë nuk e di, se si do t'i vërtetoni ju nga çfarë lajme zhvin dhe kush i mbështet. Në 100 lajme të publikuara gjatë javës së fundit në portale, vetëm 2 lajme lidheshin me politikën e jashme dhe me influencë të mundshme të jashme. Kur asnjëra në fakt nuk dukej që ishte kundër linjës shqiptare, pro-amerikane dhe pro-europiane. Pra, nuk ka një shqetësim real kaq të akut, sa ju të merë një vendimarje kaq akute, me një afat, një vjeçar, pa konsensus dhe pa konsultime. Ka vetëm një gjë që e justifikon. Zgjedhjet e vitit 2025. Antishpifja 2 do të miratohet sot. Atë që ja ndaloi Bashkimi Evropian për ta miratuar si ligj, ju sot do ta sillni si komision parlamentar. Ju ftoj të mos e votoni dhe të tërhiqeni nga kjo nismë e turpshme. Faleminderit. Fjala për zonjën Lutur Açka është deputante e fundit në. Jo. Faleminderit. Sigurisht pika është për autobuzët e për ca rregullime të kësaj natyre, shumë mirë. Çështja është
Kemi ka shumë probleme me autobuzët, në fakt, por unë do t'i kaloj shpejt e shpejt se kam shqetësimi ndiku tjetër ku kemi mbet pa tekst pasi nuk na keni futur dot në pikë për të diskutuar. Çështjet e komisionit posaçëm, cili nuk e sollet në formën e projekt ligjit siç bëni gjithmonë, po sollet në formën e projekt vendimi pikërisht që të shmangim debatet në parlament. Çështjen e autobusëve, dihet odiseja e aboneve, rritja e çmimeve, ajri kondicionuar që nuk punojnë, shpejtësia e tmerrshme e shoferëve nëpër qytete, por gjitha i shpjegon vetëm një fakt, ngulfatje që ka ndodhur qyteteve shqiptar dhe këtu fillon e mbaron në fakt diskutimi për autobuzet e famshëm, qofshin këto edhe green. Zonja kryetare, unë duhet para se të kaloj tek çështja e komisionit posaçëm që keni sjell sot për të kaluar, duhet ndalem në dy pika kanë lidhur me një, po them, që unë e quaj puç parlamentar që ka ndodhur në dy herët e fundit, herën e kaluar dhe këtë ditën e sotme, cilat janë konsumuar për jush, dhe sekretare e parlamentit, sigurisht keni përgjegjësi, qoftë dhe kushtetuese, por të tilla korruptime çojnë edhe në çështje penale. Çështja puçi i parë parlamentar është konsumuar javën e kaluar me amnistinë. Personalisht e kam thënë publikisht, kam qenë pro. Por nuk kam qenë pro dhe nuk i kam votuar ato nene të cilët minojnë reformën. Reformën e drejtësisë, për cilën keni votuar po në këtë parlament, plot 140 deputet. Si është mundur të njëjtët deputet që kanë votuar reformën zgjedhore, të njëjtët deputet votojnë minimin e reformës zgjedhore me gjitha format e mundshme tu përpo që ti justifikoni javën e kaluar. Kjo është në përgjithsinë tuaj personale. Dhe puçi i dytë parlamentar, keni konsumuar sot, zonja kryetare, të cilin nga që unë nuk dua të quhet si çështje personale, nuk me interesojnë fare as poste, as gjëra, për muaj të tërë kam pritur një përgjigje që të më shihni në sy dhe të më ktheni një përgjigje, pasi vetë, pa lejen time, keni nxjerrë këtu emrin tim në shesh, në parlament, duke më cilësuar kryetare e grupit parlamentar. Nuk i kam vare, fare problem këtë gjë, por do doja në respekt të paktën tim personal si deputete, do më kishit ftuar dhe të më kishit parë në sy dhe të më kishit dhënë një përgjigje qoftë dhe njerëzore. Megjithatë, kjo nuk është shërbënësishme, do t'ju keni kaluar një pikë tjetër që ka të bëjë me korrigjimin e përbërjes së grupit parlamentar, që sigurisht del jashtë domenit të asaj që ju keni përgjegjësi në këtë parlament, dhe është jashtë platformës dhe parimeve politike të Partisë Demokratike. Kështu që zonja kryetare, bëni një gest normal, ligjor, që të mos keni asnjë lloj breje ndërgjigje pas edhe një përgjegjësi, qoftë kushtetuese nesër pas nesër, do dokument nga sot e tutje që kanë bëjnë me Partinë Demokratike, duhet i kërkoni me vulë. Bëni një gjë korrekte. Thjesht kërkojni me vulë, s'ka rëndësi kush ka drejt. Nuk jam unë ajo që vendos se kush ka ose s'ka të drejt. Dhe nuk është kjo ajo që dua të them. Po thjesht bëni detyrimin tuaj kushtetues. E të kaloj tani tek çështja tjetër, po aq e rëndësishme, që sollet me një nxitim të pakuptueshëm. E nuk e kaluat në formë ligji për të shmangni debatin publik, dhe që ka lidhje me shqetësimin e disa organizatave të medias, të cilat në ndërkohë, ka momenti pak ditë më parë që keni sjell ju në parlament për diskutim në konferencën e kryetarëve deri sot, janë bërë disa. Por nuk jam këtu të sjell ankesën e tyre, ata do të marrin format e tyre të përgjegjësisë dhe do të sjellin angazhimin e tyre në këtë fushat. Unë dua të nisem në disa pika, të cilat një pjesë të cilave kam diskutuar edhe në komisionin, në konferencën e kryetarëve, dhe shikoj me dyshim të madh ngritjen e këtij komisioni. E shikoj me dyshim nga disa çështje që ngrihen gjatë diskutimit. Nuk e vë në dyshim fare që në Shqipërinë tonë ku hyn kuçe maç, ku hyn droga e ku është mbret krimi,
sigurisht ka dhe informacion i cili është i papushtatshëm për shikuesit, për dëgjuesit, për lexuesit, për shqiptarin e thjesht. As nuk e vend dyshim fare që këtu ka ndikime të huaja. As nuk e vend dyshim fare që ne do të jemi në një val, sigurisht me Europën në çështjen e dezinformimit. Por zonja kryetare, ka disa pika të errta për të cilat ne kishim nevojë dhe madje kërkuam në konferencën e kryetarëve që të kishim kohë të mjaftueshme që të mund ta sillnim nisur nga përvoja të tjera një draft që do të ishte i pranueshëm nga të gjitha palët. Po i marr me rrallë çështje për të cilat nuk bie dakord me gjithë ambalazhin e bukur, objektin e gjerë e të gjatë që ju sillni në leshkresën tuaj. Çështja e parë, siç u thash, është vonesa 4 vjeçare nga vendimi i 18 qeshorit 2020 i Bashkimit Evropian. Se 4 vjet kur keni qenë po ju në pushtet. Ju e justifikoni e përligjni me një shkresë që ka ardhur nga ministri i jashtëm zoti Igli Hasani ditët e fundit më një herë kur ai sigurisht i referohet këtij vendimi. Për të cilin ai nuk ka patur njoftim, ka patur njoftim të vonuar. Pra do thot, ose nuk ka punuar para rendësia e ti, ose ju keni kërkuar me nxitim një shkresë që të justifikoni këtë që po bëni sot. Çështja tjetër ka të bëjë me një gjë shumë të thukët. Ne jemi në nisje të një viti zgjedhor dhe nga shumë aktor mediatik, nga njerëz thjesht dhe qytetar, kjo shihet si një kërcënim që i bëhet medias pikërisht në një vit zgjedhor. Edhe rubineti i fundit i ujit të pastër i atyre pak gazetarëve me integritet, të cilët arrin të thonë fjalën e lirë me gjithë kontrollin e plot që i keni bërë ju medias, e cila shet këdo të shesë për opozitë, e cila shet që i pëlqen e ka dezinformuar në fakt shqiptarët e thjesht. Një çështje tjetër ka të bëjë me objektin referencë në ndonjë ditë për çështje dezinformimi, madje parti për të paraprirë kësaj. Ne kemi kërkuar dhe për të vitit 2023. Atëherë çfarë nevojë ka të mbivendoseni komisionit të medias që gjithë e cila e ka në detyrë ta bëjë këtë gjë në bazë të rregullimeve të fundit. Aq më shumë kur janë çështje që këndbajnë me komisionin e sigurisë, i cili duhet ta bëj detyrën dhe nuk ka pasur asnjë lloj referencë, të paktën në raportin tuaj nuk paraqitet asnjë e tillë. Aq më shumë, a ka çeduar puna e këtyre komisioneve që ju nxitoni për një komision tjetër të ri? Apo thjesht po bëni një qok, një politikli korrekt për që ka më shumë nuanca hipokrizie ndaj partnerëve të ndërkombëtar? Ndoshta. Një çështje tjetër që ka të bëjë është nuk ka në raportin tuaj të shkurtur, minimalist, nuk ka asnjë referencë të caktuar nga vendet rajonit, nga vendet europiane të komisioneve të përkatëse, nuk ka asnjë diskutim ose një marrëveshje me partnerët tanë ndërkombëtar kur e si e qysh e këshillimin e tyre personal në raport me këtë çështje. Afati i komisionit edhe mbylla, pa e mbyllë se di që është një diskutim i gjatë. Afati komisionit, zonja kryetare, le shumë për të dëshiruar një vit, plot një vit me vitin zgjedhor që na pret. Këtu përvojat për komisione kanë qenë shumë të shëmtuara. Dështoi komisioni reformës zgjedhore e zgjatëm dhe nuk dëshëm ta zgjasnim pikërisht për këtë gjë. E vjen një komision i cili ka plot një vit kohë për të punuar. Komisioni në reformës territoriale e dështuat, ishte 3 muaj, e dështuat ENKAS. E tani u bë e dyta.
Kush na garanton që edhe ky komision, zonja kryetare, nuk do t'i dështuar? Dhe që ta mbyll me një shprehje të Nietzsche-s që thot absolutja është patologji, dhe ky komision për mua është thjesht një patologji në vazhdim të akaparimit të plot të jetës shqiptare. Se çdo të bëhet me dezinformimin, e përgjigjen e kanë dhënë shqiptarët e thjeshtë, të cilët kur i thua Rusi, as duan të dëgjojnë kthen kokën, kur i thua Kin, nuk duan të dëgjojnë, që janë plotësisht pro-europian, pro-amerikan, dhe ata në fakt janë dëshmitarët e thjeshtë dhe janë komisioni më i vërtet shqiptar parlamentar në kohë. Faleminderit. Ju mbyllet çështja e rendit ditës. Kalojmë tek projekt ligji për ratifikimin e marrëveshjes ndërkombëtare ndërmjet Këshillit të Ministrave të Republikës së Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian për pjesëmarrjen e Shqipërisë në programin e Bashkimit Evropian, programin e tregut për bashkët për periudhën 2021-2027. Datorja do të prezantojë ekonomi fjala për Faleminderit zonja kryetare, të nderuar kolegë deputet. Pa kur e diskutuam në Komisionin për Ekonominë dhe Financën këtë projekt ligj, ne gjithë deputetët e votuam pro, ishim gjithë dakord me palën që erdhi përfaqësoi këtë projekt ligj nga Këshilli i Ministrave, Ministrinë e Ekonomisë, Inovacionit dhe Kulturës. Filluam disa pyetje dhe përgjigje për të kuptuar edhe më shumë se si funksiononte kjo marrëveshje që po ratifikojmë sot. Pak marrëveshja vjen në kuadrin e një programi të ri që Bashkimi Evropian ka hapur për vendet e Ballkanit Perëndimor dhe marrëveshja ka të bëjë me programin e tregut për bashkët për periudhën 2021-2027. Ky është një program i ri që Bashkimi Evropian fillon për vendet e Ballkanit Perëndimor, i nisur dhe iniciuar nga situata e tregut të vendeve të Ballkanit, të tregut të brendshëm, por edhe nga mënyra se si tregu i Ballkanit do të aderonte në tregun e përbashkët evropian. Dhe për këtë arsye ka shumë nevojë, sidomos mbas periudhës së Covidit, që sipërmarrjet e këtyre vendeve të kenë një rritje të konkurrueshmërisë, të kenë një rritje të internacionalizimit dhe të bëhen të afta për të përdorur të njëjtat standarde që tregu i përbashkët evropian kërkon për këto biznese kur ato operojnë në territorin e Bashkimit Evropian. Marrëveshja vetë ka një sasi parash që vjen në dispozicion për vendet e bashkimit, për vendet e Ballkanit Perëndimor në masën 4.2 miliard euro për periudhën 2021-2027 dhe vendi ton për këtë periudhë i takon 1.983 miliard euro, nga të cilat një pjesë e jep Bashkimi Evropian në form granti dhe një pjesë që është 487 milion gati 488 milion euro i vë Shqipëria vetë buxheti i shtetit për një periudhë 7 vjeçare. Pyetja e parë që zhvilluam ishte, a e kemi parashikuar ne këtë shumë në buxhetin e vitit 2024 e tutje? Dhe në fakt jo ishte parashikuar, siç dhe ne e verifikuam, dhe ndërkohë kuptuam që marrveshja hyn në fuqi më njëherë mbasi kuvendi e ratifikon. Mënyra se si do të operohet për këtë marrveshje lidhet edhe me objektivat që ka vetë marrveshja. Të pari, marrveshja kërkon të forcojë konkurrueshmërinë dhe qëndrueshmërinë e ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme. Të dyti, kërkon mbështetjen të sigurojë mbështetjen e tyre, por dhe të rrjeteve dhe të organizatave të bizneset që operojnë në territorit e vendeve të Ballkanit Perëndimor, të nxisë aksesin në tregjet perëndimore, pra të rrisë internacionalizimin e këtyre kompanive, të rrisë aftësitë e sipërmarrjes, të rrisë mjedisin e brendshëm të favorshëm për të kryer biznes në vendet tona, dhe gjithashtu të modernizoj dhe më tej industrinë, duke kontribuar jo vetëm në industri, por edhe në turizëm, edhe në bujqësi dhe mututje. Njëra nga pyetjet që ne zhvilluam në fakt në dëgjesën që bëm me ministrinë, ishte si do jetë forma e monitorimit dhe eficiencës e këtyre parave. Dhe në fakt marrveshja e ka parashikuar këtë, marrveshja shoqërohet me dy shtojsa. Shtojsa e dytë është pikërisht shtojsa që ka të bëjë me mënyrën si do monitorohen paratë që Bashkimi Evropian jep për çdo vend të Ballkanit Perëndimor dhe çfarë përgjegjësie marrin vendet që japin këto para për sipërmarrjen apo për shoqatat e biznesit. Dhe shtojsa e dytë, dhe shtojca e parë, më falni, shtojca e cila tregon në mënyrë shumë të detajuar se si kosto e një vendi
jo vetëm e Shqipërisë, po e çdo vendi në Ballkanin Perëndimor, delegohet drejt të buxhetit që ka projekti. Dhe në fakt, kosto që delegohet ndahet në dy mundësi. Një mundësi është tarifa financiare fikse, e cila duhet pagohet në çdo fillim maji nga vendet pjesëmarrëse në këtë projekt, dhe e dyta është kosto operacionale që ka të bëjë pikërisht me mënyrën dhe me eficiencën e përdorimit të fondeve. Sa më të mira të jenë arritjet e sipërmarrjes apo të shoqatave të biznesit që marrin pjesë në këtë program, aq më shumë do të jetë edhe pjesa që do përfitojë Shqipëria nga buxheti që është vënë në dispozicion. Në kështu mbasi verifikuam edhe këtë çështje dhe duke parë nevojën që ka gjithë sidomos pillëri i ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme në Shqipëri për tu internacionalizuar, ne në komision e votuam me votat pro të gjithë antarëve të komisionit këtë projekt të ligj për ratifikimin e marrëveshjes, e cila vinte në përputhje me kushtetutën, në përputhje me ligjin për ratifikimin e marrëveshjes ndërkombëtare dhe në përputhje me rregulloren e kuvendit. Që kështu unë i ftoj kolegët deputet të votojnë pro ratifikimit të kësaj marrëveshje. Faleminderit. Faleminderit. Hapim diskutimet. Fjala për zonjën Njorita Tabaku. Po. Zonja kryetare, u bën fakte disata seancë që ne shqyrtojmë projektligje në shkelje flagrante të detyrimeve që rrjedhin nga rregulloria e kuvendit. Pari, deputetët përpara si u të hapni diskutimet mbi projektligjin, kanë të drejtë të drejtojnë pyetje ministrit përgjegjës të kësaj marrëveshje. A mund ta dimi lutem ku është ministri që ne të kemi mundësi të drejtojmë pyetje? Dhe e dyta, në seancë plenare, thot rregulloria, në 73 i rregullores, projektligji shqyrtohet në praninë e ministrit kundërfirmues në Këshillin e Ministrave. Tani u bë i disati ligj që ministrat nuk janë prezent në seancë. Nëse ministrat nuk janë prezent në seancë, seanca plenare nuk ka asnjë detyrim të shqyrtojë projektligjin. Jeni duke cënuar procedurën parlamentare të shqyrtimit të projektligjeve, duke na hequr mundësinë që ne të drejtojmë pyetje për ministrin kundërfirmues. Zonja Milva është relatore e komisionit. Nuk përgjigjet këtu në emër të Këshillit Ministrave, është deputete. Që kështu ju lutem të ndërpritet shqyrtimi i kësaj pike, të respektohet procedurat, vi ministri që të kemi mundësi ti drejtojmë pyetje dhe sigurisht sa herë të ketë diskutime, kemi mundësi të marrim vlerësimin e ministrit që na ka sjellë një ligj për votim. Ne nuk kemi zyrë poste ku ministrat fusin nga i ligj aty dhe ne i shqyrtojmë. Qofse ju nuk keni respekt për veten, ne kemi respekt për veten, edhe për detyrën që na ka ngarkuar qytetarët. E kuptova, zoti. Se ju i keni ministrat mbi deputetët, nuk funksionon kështu. Jo. Ministrat janë atje për të dhënë llogari. Patjetër, dhe ministrat kanë qenë prezent. Jo, ministrat nuk janë prezent. Kurdër, sot ministri nuk është prezent sepse është në një vizitë zyrtare jashtë vendit. Atëherë ta shtym shqyrtimin në një moment. Jo, ne do vazhdojmë me shqyrtimin. Jo, po kam pyetje. Un kam pyetje zonjën për ministrin, si do ta vazhdosh? Kam pyetje, kam drejt me rregullore. Ke ministrat këtu mund të. Kush ministra? Ulan Balla do të përgjigjet. Kjo është për sigurinë dhe rendin, as për policinë. Ju lutem tash mos ngulni këmb. Po do i bëj pyetje ministrit zonj. Si pases? Mund t'i bëni pyetje dhe do të i merrni përgjigje. Po jo, më zonj, nuk kalon dot në diskutime pa bërë pyetje, thot rregulloria. Zonja Jorida Tabaku ka fjalën më pas Etilda Gjonaj dhe Flamur Noka. Hajde. Hajde. Po. Zonja kryetare, unë dua që të diskutoj për këtë pikë, sepse siç e tha zonja ekonomi, ky është miratuar me dakordsi në komisionet parlamentare. Po të pak të ministrja e shtetit, nëse ministri i ekonomisë, se nuk e mbaj mend emrin, Mekit, nuk është këtu, ministrja e shtetit duhet vi si përfaqësuese për qeverinë ndaj parlamentit. Kolegët që kanë pyetje duhet t'i ezaurojnë pyetjet që miratimi i nismave të jetë korrekt. Sepse ka ndodhur në këtë seancë kur mos zbatimi i rregullores kuvendit na e ka kthyer pas procedurën parlamentare. Kështu që besoj që është normale që të kërkojmë që debati parlamentar të bëhet sipas rregullores, po kërkojmë pikërisht atë që ju insistoni gjithmonë. Faleminderit. Faleminderit. Ministra do të vi këtu, fillojmë me diskutimet.
Mirë, s'ka nevoj me këto lloj. Jo, t'lutem. Po, zoti Majko. Unë e mora fjallën për procedur, realisht, në përmën për procedurjale, ajo që ngre përfajsusi i opozitës, është e drejtë. Por besoj që më mirë kuptojnë kur them që bëhet fjalë për një marrëveshje me Bashkimin Evropian. Nuk bëhet fjalë për një marrëveshje me Federatën Ruse, që ju mund të keni pyetje shumë sensitive. Marrëveshjet me Bashkimin Evropian janë përgjithsisht karakterit standard dhe janë në funksion procesit integrimit. Unë besoj që ju do e keni mirë kuptimin dhe zemërgjërsin për të na lejuar të vazhdojmë përpara me sa. Faleminderit. I nderuar koleg, po të ishte marrëveshje me Federatën Ruse, do ju lenim ju t'i bënit pyetjet, se ju keni traditë dhe marrëdhënie të kahershme me Federatën Ruse, buroni nga partia motër e Federatës Ruse. Eksaktësisht pse ka të bëjë me Bashkimin Evropian, ne kemi pyetje, duam dim çështjet caktuara që trajton marrëveshja, dhe këtu do duhet të jetë ministri, nëse ministri është në një vizit zyrtare, kjo çështje shurtohet të ancën tjetër. Ka një procedur parlamentare, për para se të hapet diskutimi, ka pyetje për ministrin kundër firmues. Dhe shqyrtimi i projektligjit bëhet vetëm në prezencë ministrit kundër firmues. Nëse është vizit zyrtare, e mirë kuptojmë, e shtymë për ministren herës tjetër. Kemi ministren marrëdhënit me parlamentin. Zonja Tabaku, fjala për ju. Për para se të filloj diskutimin, një pyetje për ministren. Zonja Spiropali, si pjesë e aneksit të projektligjit, parashikohet njëkohësisht edhe një skedul pagesash, i cili fillon me 0.5% në vitin 2021 dhe vazhdon për të paktën 6 vite rritë deri në 4.5%. Ju lutem, a janë marrë masat për këtë dhe sa shkon mesatarish pagesa jetore? Unë kuptoj që zonjën Tabaku e ka marrë malli për ne dhe e ka marrë malli edhe për zhvillimin normal të seancave plenare, por ja ku jemi e dashur Tabaku dhe besoj se të gjithë çështjen që ministri sigurisht nuk e shpjegon dot këtu as për gjithë të pyetjeve tue, se është një takim zyrtar në Francë me kryeministrin, ju e dëgjuat edhe përgjigjet shteruese të zonjës ekonomi, ashtu siç keni qenë besoj edhe në komisione kur të gjitha përgjigjet i keni marrë, dhe nëse doni keni pyetje më të detajuara, besoj do ju kthejmë përgjigje edhe duke pyetur relatorët edhe ministrin përgjegjës dhe mund t'ua vëmë në dispozicion. Nuk besoj se pyetja juaj shtyhet nga kurioziteti i tepërt, sepse nëse do kishit besoj, jo ju personalisht, po të gjithë si grup, minimalisht besoj respektin për të dëgjuar deputet të shumicës, si që ishte rasti Zonjës Gjaçka, ashtu edhe ministrat të kësaj qeverie kur flasin, minimalisht nuk do të ngrieshit në këmbë nga vendi, nuk do t'i denigronit, nuk do t'i fyenit, nuk do shpifnit, por do prisnit Zonja Tabaku, po do prisnit me shumë durim dhe me shumë qetësi që të japin shpjegime për cilat ju vimësisht keni kërkuar prej tyre shpjegime publike. Dhe unë mendoj dhe do ishte shumë e udhës që ju personalisht, deputetët e tjerë, Zoti Bardhi dhe të gjithë ata që nxituan më parë të hedhin gurë ndaj deputetes Gjaçka, ashtu siç vimësisht kanë bërë me muaj e muaj të tërë pa u ndalur, të kenë mundësinë e një reflektimi, jo vetëm për t'i dhënë shans deputetes për t'u përgjigjur, po për t'na dhënë ne të gjithë respektin që duhet t'i japim njëri tjetrit në këtë seancë. Sa i takon projektligjit aktual, mund të diskutojmë, jeni regjistruar të gjithë, e ata bëjmë debatin edhe të flasim, merrni siç keni marrë pas një rezervë nga mëngjesin darkë përgjigjet për nga faturat e deri te nenet e projektligjit, po ju lutem mos pretendoni që këtu ka munguar vëmendja jon, sepse vëmendja jon dhe vëmendja ime personalisht
Zonja Tabaku nuk ka munguar asnjëherë për fjalët tuaja me shumë vlerë. Faleminderit. Po, zoti Spau. Zonja kryetare, unë nuk e kuptoj këtë harbutri e këtë pafytyrësi. Edhe thyhet rregulloria. Po, çan këto fjalë që hapur fare. Po çfarë të them? Po ç'përdor këto. Edhe thyhet rregulloria, është i qartë. Edhe na jepni këshilla. Nëse ministri është në Francë, vjen zëvendës ministri. Jo, nuk. Jo, vjen zëvendës ministri, siç ka ardhur edhe herë tjera për ta mbrojtur. Jo. Atëre të rigjeni. Relatorja, atëre të rigjeni. Të rigjeni. Lëreni për javën tjetër. Nuk është vendi për të bërë politikë me këtë projekt ligj që është projekt ligji integrimit. Po, zoti Bardhi. E pa, për pare se të bëj këtë seancën e pyetjeve, kam një replik me ministren se më deformoi fjalët. Unë e kuptova që u kthyte Olta Gjaçka pas 2 orësh, sepse nuk ishte përgjigje për pyetjen që i bëri kolegja. Do t'i sugjeroja ministres që t'i sugjeronte të mbrojturës për saj, se luajti këtu rolin e avokates, që shkoj në gjykatën kushtetuese. Kaç po kërkojmë ne? Nuk kemi kërkuar asgjë, asgjë më shumë se sa kaq. Dhe sigurisht është gjykata kushtetuese nuk kontrollohet nga opozita. Ju jeni mburrur, ne gjithë jemi mburrur me reformën drejtësi, sot i nënshtrohemi vendimit të gjykatës kushtetuese. Nëse gjykata kushtetuese thotë që nuk ka papajtueshmëri mandatin, ne nuk e nxjerrim dot nga kuvendi. Por i mohohet mundësia, siç kushtetuta e detyron, që për këtë çështje të shprehet gjykata kushtetuese, kjo e nderuar zonja ministre është sulm i hapur ndaj reformës drejtësi. Sulm i hapur ndaj drejtësisë, sulm i hapur ndaj gjykatës kushtetuese dhe vendimeve të detyrueshme të gjykatës kushtetuese. Për të kaluar tani tek çështja ajo që tha zoti Spau, në fakt lejohet nga rregulloria zonja kryetare, ku nuk është ministri me autorizim, por rregulloria të sekretarit përgjithshëm të Këshillit të Ministrave mund vinë një përfaqësues i ministrisë, sepse kolegja bëri një pyetje, nuk mori dot përgjigje nga ministra e shtetit me drejtë se nuk e mbulon të fush. Edhe un kam një pyetje. Kemi parë që fondet Bashkimit Evropian janë abuzuar në të shkuarën. Fjala vjen fondet e programit të IPART-it në bujqësi kanë rezultuar sipas një hetimi të brendshëm të Bashkimit Evropian që janë abuzuar dhe janë vjedhur nga zyrtarët e shtetit duke shkuar përtej objektivit për cilin ishin vënë në dispozicion nga Bashkimi Evropian. Edhe në këtë rast to janë fonde të Bashkimit Evropian, fonde të taksa paguzve, dhe ne do donim të dinim garancit mbi se si do të menaxhohen fondet përkatëse dhe çfarë masash paraprake apo cilat do të jenë masat që do të marrë qeveria apo strukturat përgjegjëse për zbatimin e kësaj marrëveshje, që mos na ndolli që siç na ndolli me fondet e IPART-it, në vend që të shkonin si ndim për bujqit, shkuen për të ndërtuar vila njerës afer pushtetit. Të pyetje do duhet i përgjigjet ministri përgjegjës, prandaj rregulloria lejon seancën e pyetjeve, është në vizit zyrtare, ose të vi një zyrtar tjetër i ministrisë siç rregulloria e ka të qartë, në punës e autorizuar me shkrim nga sekretari përgjithshëm i Këshillit të Ministrave, ose të shtyhet diskutimi për herën tjetër. Pa diskutim që ne do ta votojmë pro marrëveshjen, po kemi të drejtën tonë për të ngritur shqetësime, për të ngritur pyetje, që të jemi të sigurt për votën pro që do të japim. Se ne nuk mund të japim vot pro që fondet që kjo marrëveshje i sjell për bizneset na shkojnë për ndërtu vilat. I mbani mend apo jo fondet e IPART-it, shkojnë për ndërtu disa zyrtar apo ish zyrtar të afër të kësaj qeverie për ndërtu vilat e tyre. Tani nëse dhe kjo marrëveshje dhe këto para të taksa paguzve europian do të shfrytëzohen në të njëjtën mënyrë, pa diskutim që ne do të votojmë kundër. Prandaj duhet dim mekanizmat, garancit që nuk do të abuzohet me fondet e Bashkimit Evropian. Se kuptoj pse ngrej dorën ti Elisa sa herë un përmend fonde, nuk e kuptoj. Po sta kërkova aty, ja kërkoj ministrit, i po të kishte sqarim, kisha dhënë përgjigje koleges. Nuk ke sqarim, keni marrë përsipër, gjithë bashkë mbroni Olta Gjaçkën. Rrini aty se halli juaj është Olta Gjaçka dhe ata që kanë probleme me drejtësinë. Halli jonë është interesi i qytetarëve dhe paratë që duhet shkojnë në mbështetje të biznesit,
mos abuzohen dhe mos vidhen. Pra na duhet ministri apo një përfaqësues i Ministrisë së Ekonomisë, që dhe zoti Pandi kur ta votoi, të jetë i sigurt që me votën e tij nuk do shkojnë lekët e xhepat e zyrtarëve, por do shkojnë në ndihmë të biznesit. Ky është shqetësimi jon, prandaj na duhet ministri. Zonja Spiropali. Orën të replikoj me ju se do ishte vështirë të merresha me gjithë listën e kapërcimeve nga njëra degë te tjetra për çështjet nga Ulta Gjaçka te AZBR-ja e tjerë, nuk është qëllimi i kësaj replike, por është për të thënë që nëse doni që ta shtyni këtë diskutim, ne nuk e kemi asfare problem që ta bëjmë debatin javën tjetër për këtë çështje, ashtu siç do donim që siç e kaluat në komision me konsensus të marrveshje, sepse është kaluar me konsensus pas një vot kundër. Unë besoj se ju keni mundësi që t'i konsumoni të gjitha pyetjet, të gjitha dilemat, të gjitha çështjet në komision parlamentar, dhe besoj se ku nuk ka asnjë vot kundër, këtu nuk ka arsye për të diskutuar në parlament, por përderisa ju po e ngrini këtë si çështje, kjo çështje nuk është, ne jemi gjithsesi të gatshëm që ta shtymë për javën tjetër, kur ministri i ekonomisë të jetë këtu, edhe pse në dispozicion keni relacionet, në dispozicion keni buxhetet, në komisione keni kaluar, e keni votuar me konsensus, nuk keni dhënë asnjë vot kundër, por gjithsesi jemi të gatshëm që ta shtymë për javën tjetër kur ministri i ekonomisë të jetë prezent. S'ka asnjë problem për ne. Sa i takon çështjes që do të diskutojmë në kuvend më vonë, me raportin e këshillit të imuniteteve dhe të mandateve, ne nuk kemi mundur ende ta bëjmë këtë diskutim. Pra, as të shprezentuar raporti dhe ju keni nxjerr pretencat e keni nxjerr gjykimet. Dhe po ju them që kjo nuk është një çështje e mandatit të Olta Gjaçkës, do ishte njësoj sikur diskutoi i juaj, i zonjës Tabaku, i zotit Majko, i zonjës Spiropali dhe për çdo tjetër. Kjo është një çështje e kompetencave të kuvendit dhe detyrës kuvendit. Se sa i takon dëgjesave në gjykatën kushtetuese, ka qenë 10 orë Olta Gjaçka në gjykatë për të dëgjuar. Faleminderit. Zoti Majko, po. Unë marr fjalën vetëm për ta përkrahur parim atë që propozoi ministria e shtetit Spiropali, por dëshiroj të nënvizoj një gjë kolegë të opozitës. Kjo është një marrëveshje me Bashkimin Evropian. Dhe nuk ju nderon fakti që kërkoni të shtyhet vetëm se keni ca pyetje të cilat nuk i keni bërë në komision, dhe që nuk janë realisht edhe pyetje që kanë bënë me qëllimin, se po marr pyetjen që bëri zoti Bardhi për çështjen e financimit të IPARD-it. Marrveshja e IPARD-it është marrveshje që ka të bëjë me fushën e bujqësisë, tu po diskutojmë diçka krejtësisht tjetër. Po diskutojmë një marrveshje standard të Republikës Shqipërisë me Bashkimin Evropian për tregun e përbashkët. Tani unë e kuptoj, këtu ka një keqkuptim për mënyrën se si e bëni opozitën. Të fyesh nuk është opozitë. Është rrugaçëri. Të ju lutem, ka mundësi? Dhe të bësh hapasapi, të diskutosh gjarje procedurale, si kur këtu po bëhet nami, për një histori që ka të bëjë thjesht me integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, nuk ju nderon. Megjithatë, është në tagrin tuaj. Tani mos ta bëjmë debat, çështjen jo. Po si të kthej përgjigje? Pandit ktheu përgjigje ti, tash i prap përgjigje Pandit. Faleminderit, zonja kryetare. S'pari, ne nuk kërkuam shtyrje. Ne kërkuam të respektohet parlamenti. Ne kërkuam të respektohet parlamenti. Dhe, a ta mbaroj pak? Po, do duhet ishte shtyrë nëse ishte ministrit mos futeshe në rendite. Këtë thashun. Por ajo që ne po kërkojmë, është që ky parlament të respektohet si parlamenti i Shqipërisë dhe si organi ku qeveria jep llogari, jo si institucioni që është noter i qeverisë. Nëse ju doni të silleni si noter qeverisë, kjo është e drejta juaj, bëjeni. Ajo që ne po themi është që ministrat të duhet jenë në seancë, është bërë tashmë një praktik
Që sa herë diskutojmë projektin, nuk është shqetësimi i parë që ne ngrem për këtë çështje. Ne në çdo seancë që diskutojmë projektligjet, ministrat përgjegjës nuk janë prezent në diskutim. Dhe nuk e kanë me ne, nderuar koleg. Ne s'na merr malli për t'i pa, do duhet vinë për t'ju respektuar ju. Për të mos ju trajtuar ju si kartona që ata sjellin një letër me postë, edhe ju ngreni kartonin jeshil me që ka arë një letër me postë me adresë nga këshilli i ministrave. Sikundër të mos abuzohet, në asnjë moment ne nuk thamë nuk e mbështesim, ne e mbështesim marrëveshjen, por sigurisht kemi pyetje që duam t'ia drejtojmë ministrit që kanë bënë me garancitë e që këto fonde do shkojnë realisht për mbështetur biznesin. U kuptua tani, u kuptua thelbi. U kuptua? Po. Sa kuptove për shembull? U kuptuan thelbin, kërkesën tuaj që duhet të jetë ministri. Ministri është në një vizitë zyrtare, nuk jeni dakord që ta zhvillojmë debatin me prezantimin e relatorës, u dakordsua që do ta shtymë për radhës tjetër. Dakord? Vazhdojmë me pikën tjetër trendit ditë. E po duhet numëruar. Duhet numëruar. Ok, atëherë 5 minuta pushim dhe do të... Po, po, zonja Tabaku. Partia Socialiste kërkoi 5 minuta pushim.